Përshëndetje, unë jam Gjon Bevir dhe ndihemi nderuar dhe i privilegjuar që po komunikoj me ju. Në 31 maj 2010 Perëndia foli me mua. Dhe Perëndia më tha: "Bir, i ke shpërndar me besnikëri materialet e tua me komunitetin anglisht folës. Por tani dua që ti të marrësh materialet që të kam dhënë dhe ti vendosësh në duart e pastorëve dhe predikuesve të mbar botës." Nuk e kuptoja se çfarë do të thoshte kjo gjë, derisa i hyra rrugës së këtij misioni. Tashmë kemi patur mundësinë që më tepër se 10 milion materiale t'ju shpërndajmë pastorëve dhe predikuesve si unë në të gjithë botën, në gjuhën e tyre. Me anë të këtyre materialeve synojmë që të bëjmë atë që Jezusi na urdhëroi të bëjmë, që do të thotë të shkojmë në të gjithë botën dhe të bëjmë dishepuj nga të gjitha kombët, duke i mësuar ata të zbatojnë gjithçka që ai na ka urdhëruar të bëjmë. Ndjej një ngazëllim të madh për ju predikues. E vlerësoj atë që bëni, i di përpjekjet tuaja të mëdha. E di sa kohë i kushtoni punës dhe e di se çfarë ankthi keni për fjalën e Perëndisë. Prandaj, dua t'ju inkurajoj që të bëni këtë gjë. Shqyrtoni këto materiale që ju janë dhënë dhe i studioni vetë ato. Por aty do të shikoni edhe një gjë që quhet cloudlibrary.org. Ju mund të shkoni te Cloud Library dhe mund të shkarkoni gjithçka falas në gjuhën tuaj. Dhe ja çfarë kemi dëshirë që të bëni. Ne duam që të mlidheni me njerëz të cilët i drejtoni, qoftë në kishën tuaj, qoftë në shkollën biblike, dhe u thoni atyre që ta hapin faqen e cloudlibrary.org. U thoni që ti shkarkojnë të gjitha këto materiale dhe më pas i punoni së bashku si grup. Nëse ndërtojmë kisha të forta, ne do të ndryshojmë komunitetet tona. Nëse ndërtojmë kisha të forta, njerëzit e komuniteteve tona nuk do të përfundojnë në shkatërim të përjetshëm. Jezusi erdhi që të vdiste për mëkatet e të gjithë botës. Këtu përfshihet edhe komuniteti juaj, rajoni juaj. Gjithashtu mendoni për mënyra të shumë llojshme për të organizuar studime dhe madje shpërndani edhe diploma për ata që përfundojnë një kurs. U jepni një diplomë. U thoni se kanë përfunduar këtë kurs dhe i ndihmoni të rriten më shumë në njohjen e Perëndisë. Nxisni tek ata urinë për të rritur në njohjen e Perëndisë, sepse nëse ata ndryshojnë sferën e tyre të ndikimit, atëherë komuniteti juaj do të ndryshojë shumë shpejt. Ne të Messenger International ju duam shumë. Pun të mbarë me këto materiale. Djema, jam shumë i gëzuar që do t'ju flas nga të vrasësh kriptonitin. Pikë së pari duhet të them mirëseardhë dhe Brooke, Alec, Matty dhe Justin. Justin duhet të luftoj vazhdimisht me zilin që kam për flokët e tua. Unë mendoj se ti mban shumë bukur flokët, vëlla. Por gjithsesi, djema, jam shumë i gëzuar që do të flas për këtë libër. Dhe besoj se arsyeja është sepse ai do të çliroj shumë e shumë njerëz. Dhe jam shumë i gëzuar për këtë sepse Perëndia ju do vërtet shumë. Pikë së pari, të vrasësh kriptonitin. Për çfarë arsye në botë mund t'i vihej një libri titullit Të vrasësh kriptonitin? A është ky një libër për Supermanin? Jo, nuk është. Por ka shumë gjashmëri goditje nëpërmjet Supermanit dhe ecjes sonë Jezusin. Një të krishterë, e qartë? Cilat do të ishin disa nga ngjashmëritë? Po ja, e para, ai nuk i përket kësaj bote. Ne nuk i përkasim kësaj bote. Ai ka fuqi të mbinatyrshme, fuqi nga një botë tjetër. Ne kemi fuqi të mbinatyrshme, fuqi nga një botë tjetër, apo jo? Ai lufton me të keqen, ne luftojmë me të keqen. Ai çliron ata që janë të shtypur nga të këqij, ne çlirojmë ata që janë të shtypur nga armiku, apo jo? Atëherë çfarë tjetër? Ai merr forcën e tij nga dielli, ne marrim forcën tonë nga biri. Mirpo, ishte vetëm një gjë që mund ta ndalonte Supermanin. Cili ishte ai? Ishte kriptoniti, apo jo? Po çfarë ishte ai? Ishte një substancë radioaktive. Aleku ka bërë shumë ulumtime për mua rreth tij. Por mua më pëlqen kjo histori, më ka lënë mbresa. E pra, është një substancë radioaktive nga planeti i tij më. Dhe kur ra në kontakt me të, ai ja përthithi në të vërtetë neutralizoi fuqinë e tij të mbinatyrshme. Dhe ai u bë si njerëzit e zakonshëm. Dhe madje edhe më i dobët se një njeri i zakonshëm. Në po të njëjtën mënyrë, ekziston një kriptonit shpirtëror që neutralizon fuqitë tona të një bote tjetër, fuqitë e mbretërisë sonë. Dhe ja si është puna. A e dini se çfarë avantazhi ka kriptoniti ndaj Supermanit? Ai nuk e dallonte zakonisht derisa ai kishte prekur. Ja se cila është ajo gjë që vëre, që shumë besimtarë nuk e dallojnë këtë kriptonit shpirtëror derisa janë mbi të dhe pastaj krejt papritur fuqitë e tyre neutralizohen. Andaj, qëllimi i këtij mesazhi është i dyfisht. Pikë së pari, si të identifikojmë kriptonitin shpirtëror? Dhe së dyti, si ta eliminojmë atë, ta shkatërrojmë, në rregull? Po pra, dhe që në fillim unë duhet të përcaktoj potencialin tonë, mirë? Tani duhet të bëj një deklaratë, që në fakt do ta nxjerr edhe këtu në ekran.
por ju nuk do të jeni të motivuar të merrni nga ai potenciali për të cilin nuk jeni në dijeni. Atëherë duhet ju jap një ilustrim për këtë. Dhe se si unë e kam kuptuar. Në këto muajt e fundit, djali im më i vogël ka qenë në Indi. Ai po zhvillonte një konferencë atje. Dhe iPhone-i im nuk e kisha kuptuar, por sistemi operativ i iPhone-it tim u çakordua. Dhe unë doja t'i dërgoja një mesazh. Ai më kishte bërë një mesazh dhe donte që babai i tij t'i kthente një përgjigje. Dhe mbaj mend që harxhova 15 minuta. I bëja mesazh atij dhe më hapej prapë ekrani kryesor. I kthesha mesazhit, shtypja mesazhin dhe kthesha ku isha. Mu deshën 20 minuta për t'i çuar një fjali Ardenit, kur duhet t'i thoja shumë më tepër. U acarova pa mas. E pra, unë isha këtu, djalin e kisha në Indi, kishte shumë nevojë për këshill nga babai i tij dhe unë nuk mund t'i dërgoja dot një mesazh. Isha jashtë masë e acaruar, është më pak ta thuash, kuptoni? Miru, largova dhe sigurisht ja çova telefonin tim ekspertëve dhe më than: "Ej, e ka fajin sistemi operativ." Dhe më rregulluan brenda pak sekondash, qart, sepse vet nuk lash gjë pa bërë për ta rregulluar dhe nuk munda. Dhe krejt papritur nisa të mendoja. Po të kishte qenë 100 vite më parë, do të kishte qenë kënaqësi për mua t'i dërgoja një fjali djalit tim në Indi. 100 vite më parë as në telefon nuk e merrja dot. Dhe ju po ashtu, kur jeni në dijeni të potencialit tuaj dhe nuk ecni në të, kjo gjë ju acaron. Dhe kjo është ajo që duhet të bëj, duhet ju acaroj. Në këtë mësim të parë duhet ju acaroj aq shumë sa që ta kuptoni potencialin tuaj, dakord? Dhe më pas do të bëni si puna ime me iPhone-in, të thoni: "Ç'është kjo? Pse nuk po më punon?" Ndaj së pari, për t'ju prezantuar këtë temë, do të flas për madhështinë e Perëndisë. Dhe ajo për të cilën do të flas është diçka që dihet nga të gjithë. Dhe nuk e kam fjalën vetëm për të krishterët, por edhe për jo besimtarët. Sepse Romakëve 1:19 thotë: "Sepse ajo që mund të dihet për Perëndin, është bërë dukshme në ta." Sepse Perëndia u ka shfaqur atyre, sepse cilësitë e tij të padukshme, dëgjoni këtë fjalë: "Fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia e tij." Është e dukshme edhe për jo besimtarët, apo jo? Pra, edhe ju besimtarët e dinë që Perëndia është i gjithditur, apo jo? I gjithditur do të thotë që ai ka njohuri, urtësi dhe zgjuarësi të pakufizuar. Ai është i gjithpranishëm, që do thotë çfarë? Ai është kudo. Ai njeh mendimet dhe të fshehtat tona më të thella. Ai di të gjitha. Një jo besimtar e di mirë këtë, vetëm nëse i ka thënë vetes të kundërshtën. Një jo besimtar e njeh pushtetin e tij. Në fakt Pali e tha këtë, që ai është i gjithfuqishëm, që nuk ka asgjë më të fortë se Perëndia. Unë kam qenë në restorante dhe njerëzit, edhe pse ata nuk kanë marrëdhënie me Jezusin, më kanë thënë. Një kamarier më ka thënë një gjë gjajës për Zotin, që tregonte se si nuk ka gjë më të fuqishme se sa Perëndia. Dhe ky ishte një njerëz që me siguri i përket një fe tjetër, që po më thotë që ai e di se Perëndia e ka vënë përjetësinë në ne. Ai ka vënë njohurinë për të në çdo qenie njerëzore. Perëndia nuk ka as fillim dhe as fund. Domethënë, ky është Zoti që në të vërtetë peshon çdo pikë ujë të këtij planeti në pëllëmën e dorës së tij. Ai e rrotullon gjithësinë nga gishti i madh tek i vogli. Domethënë, qenjet më të mëdha të universit thrasin fort për t'ju përgjigjur madhështisë së tij. Në çdo çast të vetëm, ai shkon një vend në qell ku janë ulur me miliarda qenie. Ky është Perëndia që ne i shërbejmë. Ky është Perëndia që ne i quajmë Atyn, kuptoni? Dhe tani ne si bijë të vetëm lindur, a nuk duhet të pasqyrojmë shëmbulltyrën e tij? Pa mendoni pak. Dua të them, shikojeni këtë vargun nga shkrimi e parë Gjonit 4:17, një nga vargjet e parapëlqyera për mua nga Bibla, sepse sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Dëgjoni, aty nuk thotë sikurse është ai, do të bëhemi edhe ne një ditë në qell. Por thuhet, Gjoni thot specifikisht, sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Pra mendoni pak. Kurse Pietri shkruan, ai thot: "Me anë të cilave na udhëruan premtimet shumë të mëdha e të çmueshme që nëpërmjet tyre, shikoni me vëmendje këtë, të bëheni pjesëtar të natyrës hyjnore." Mendoni pak për fjalët. Ne bëhemi pjesëtar të natyrës së tij hyjnore. Fjala hyjnore do të thotë është fjala greke theos, që do të thotë ajo që është unike e Perëndisë dhe vjen prej tij. Natyrë do të thotë të krijosh thelbin, përmbajtjen dhe cilësinë esenciale. A dëgjuat këtë? Përmbajtje dhe cilësi esenciale. Dhe nëse i bashkojmë këto dy fjalë, ajo që po thot Pietri është: "Ai bën të aftë të bëhemi pjesëtar të asaj që është formimi unik esencial i Perëndisë." A nuk shqetësoni ju kur një pastor apo shërbenjës apo një krishter ju thotë: "E dini, ne të krishterët nuk kemi asnjë ndryshim nga mëkatarët. Thjesht kemi marr faljen." Dua të them, edhe vetë natyra na mëson të kundërtën e kësaj gjëje.
A keni dëgjuar ndonjëherë që një luan të linë një ketër? A keni dëgjuar ndonjë luan të linë në një kotele? Luanët nuk lindin macë shtëpiake, apo jo? E pra, mënyra se si sillemi, ajo çka predikojmë të bën të mendosh ndonjëherë, mirë, ne jemi bijtë të Perëndisë, ne jemi kotelet, ai është luani. Luani fisi të Judës nuk lind kotele. Mbas ai lind fëmijë që i ngjajnë për nga shëmbëtyra dhe imazhi i tij. Apo arrini ta përfytyroni? Ai kuptoni këtë gjë? Çfarë do të thotë kjo në dritën e asaj që pam? Ne duhet të zotrojmë karakter të jashtëzakonshëm. Që do të thotë se integriteti ynë duhet të jetë i patëmet, apo jo? Duhet të jemi besnik, duhet të kemi gëzim, dashuri dhe paqe të pakufishme, apo jo? Ne duhet të jemi njerëzit më të dashur që ecin mbi sipërfaqen e kësaj toke. Ne duhet të kemi fuqi të mbinatyrshme. Cila është ajo sëmundje që ngre krye ndaj një biri të Perëndisë? Njerëzit që sikurse është ai, jemi edhe ne në këtë botë. Apo e kuptoni? Ne duhet të jemi në formë, të kemi mendje të kthjellët, të kemi shëndet fizik. Duhet të kemi burimet për të bërë gjithçka që duhet për të avancuar mbretërinë. Mirë, po këto cilësi, a janë këto cilësi të dukshme në kishën e sotme? Le të tregojemi shumë të sinqert në vlerësimin tonë, dakord? A shikoni me të vërtet një dallim madhor në përmjet të krishterëve dhe botës sot? Veçanërisht në shoqërinë tonë perëndimore. Duhet të tregojemi të sinqert. Nuk e shohim dallimin, kuptohet. Shikoni pak këto fjalë. A shohim një dallim madhor nëpërmjet njerëzve të Perëndisë dhe botës? A dallohemi ne? A flet ti ose një njohur yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevere? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh, falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. A dallohemi ne? Domethënë, nëse shohim shkallën tonë të divorcit, është thuajse aq e lartë sa e botës. Nëse e sheh lakmin, xhelozin, ka të krishterë që në fakt padisin njëri tjetrin. Ka shumë të krishterë që kanë mundime, dua të them. Ai që kam përshkruar, vizioni që kam përshkruar, a ju duket tepër i lartë dhe i paraqitshëm? Por a mund të mendojmë për dhjetën e vjetër? A mund të shikojmë në dhjetën e vjetër? Shikoni Jozefin. Ai kishte vërtet karakter. Domethënë, ky njeri e di që mund t'i hapen shumë të lashe, e megjithatë ai reziston gruas së padronit të tij që i afrohet. Ajo kërkon t'ajo është me gjithçka, por ai çdo ditë i thotë jo sipas Biblës, apo jo. Deri në pikën sa që përfundon në një biruz për shkak se po mbron karakterin e tij. Këtë thot djatha e vjetër. Nëse shikojmë Danielin, dhe këtë duhet t'ja o lexoj. Danieli 6:3-4. Danieli shkëlqente mbi prefektët dhe satrapët e tjerë, sepse ai kishte një frym më të lartë dhe mbreti mendonte ta vendoste mbi tërë mbretërinë. Dhe ky është mbreti i Babilonisë, kombit më të fuqishëm në botë asaj kohe. Atëherë prefektët dhe satrapët kërkuan të gjenin një pretekst kundër Danielit, lidhur me administrimin e mbretërisë, por nuk mundën të gjejnë asnjë pretekst apo korruptim. Pra kjo është në 10-ën e vjetër, apo më kuptoni? Nuk mundën të gjejnë asnjë pretekst apo korruptim në të. Pra ky është Danieli. Ai kishte risi, krimtari, urtësi. Ai shkëlqente mbi të gjithë. Dhe ata asje kishin mësuar mësuesit e Babilonisë. Ata ishin mësuesit dhe shkencëtarët më të mirë në botë. Ai erdhi nga Izraeli i vogël dhe ishte më i urtë. Ishte 10 herë më i urtë, thot Danieli kapitulli 1. Nëse shikoni financat e dhjatës së vjetër, ishte një kohë. Ishte një kohë kur argjenti kishte vlerën e gurit. Pa mendoni pak. Kishte vlerën e gurit. E para mbretërve 10:21 dhe vargu 27. Ishte një kohë në Izrael kur nuk kishte as edhe një njeri të varfër në tërë kombin e Izraelit, as edhe një. Dëgjoni këtë varg: Juda dhe Izraeli, nga Dani deri në Beersheba, qyteti më verior në Izrael, qyteti më jugor në Izrael, jetuan të sigurt, secili në mpjegullën dhe fikun e tij. Pra nuk kishte asistencë nga shteti. Nuk kishte asistencë sociale, as papunësi, dakord? Kjo ka ndodhur gjatë beslidhjes më të ulët. E pra, duhet të kuptojnë që Hebrejve 8:6 thotë këtë gjë. Aty thuhet: "Por tani Krishti është nërmjet si një beslidhje më të mirë që bazohet mbi premtime më të mira." E pra, le ta sjellim në dhjetën e re. Le të flasim pak për këtë. E dini se si quheshin besimtarët në dhjetën e re?
ata që kam bërë rrëmuj botën, dhe ata që i thonë këto për të krishterët janë jo besimtarët. Ata erdhën në një qytet dhe thanë, o, ata që bën rrëmuj botën janë këtu tani, e qartë? Edhe atyre s'ju mungon gjë. Meti ishte atashme, dëgjoj këto, veprat, 4, vargje 33-34, dhe hiri i madh ishte mbi të gjithë ata, sepse midis tyre nuk ishte asnjë nevojtar. Mirë pra mendoni pak, shpesh duhet të bindin, besimtarët në dhjetën e re, duhet i bindin njerëzit, ose qytetet, se nuk ishin zotat. Pjetrit ju desht i thosht dhe një oficeri romak, pa mendoni pak, të ushtris më të madhe në botë, ngrihu, edhe unë njerë jam, po të shini qytetarët e Listrës, ata mendoni se Pali ishte zot, dhe Palit ju desht të dilte dhe të griste robat e ti dhe të thoshte, ej, ne nuk kemi zota, e kuptoni? Nëse shini qytetarët e Maltës, ata ndryshuan mendim dhe than se Pali ishte perëndi. Pra qytetarët e kësaj bote, e kanë fjalën për besimtarët, e kanë fjalën për besimtarët e rinj të veprave të apostujve. Qytetarët e kësaj bote i shikonin si super burra dhe super gra të brezit të tyre. Kjo ishte para Supermanit. Për shembull, Supermani doli në vitin 1930 e ca nga dy shok shkolle dhe ne dim, vetëm nëse kemi jetuar në një ishull të shkret, sepse kjo është një prallë amerikane, apo jo? Por ama nuk ishte Superman në ditët e kishës së hershme, por ata ishin super burrat dhe super gratë asaj kohe. A jemi ne super burrat dhe super gratë? Shikoni, shikoni kishën e hershme, shikoni rezultate, duhet të them, shikoni ditën e rëshajeve, ku nuk ishte reklame, nuk ishte media sociale, nuk ishte radio, as televizion, asgjë, por 3.000 njerëz u shpëtuan ama. A imagjinoni dot një shërbes kishtare ku të mos përdorim as media sociale, të mos përdorim reklama të printuara, të mos përdorim televizor, të mos përdorim radio, dhe të kemi një takim ku 3.000 veta shpëtojnë. Dhe kjo i tërheq vëmendjen të gjithë qytetit dhe më pas, pa kohë më vonë, kemi një burr të rilindur të çal, të cilin Pietri e ngre në këmbë dhe ai nis të hidhet lart e poshtë. Po këta njerëz çfarë kanë menduar? O Zot i madh, ne e njohim këtë njerëz. Ai kishte vite që lyp. E dim se ka lindur i çal. Por tani hidhet dhe kërcen? Dhe më pas shpëtohen 5.000 veta, duke mos i lënë mundësi Pietrit dhe Gjonit të vazhdojnë thirrjen e tyre sepse i arrestojnë. Pra mendoni pak, 5.000 veta shpëtojnë, kjo ishte një ditë e mirë shërbimi, apo jo? Dhe më pas shikoni lutjet e kishës së hershme, dhe e dini se çfarë thot Biblia? Godina u drodh. Po sa nga ju e dini që Biblia nuk e egzageron, apo jo? Nuk bën zbadhime. Nëse thot që u drodh, u drodh. Shikoni edhe Pietrin, ai po ecte në rrugët e Jeruzalemit. Në rrugët e Jeruzalemit. Dhe sjellin para ti të çal, të verbër, të paralizuar, dhe ata shpëtohen. Është një lloj sikur një besimtar të futet në një spital sot dhe ta zbraz spitalin? Për këtë bëhet fjalë këtu, e kuptoni? Por shikoni, kemi një çift që vinë dhe sjellin një ofertë, dhe gënjejnë për ofertën e tyre. Ata shëmben në tokë të vdekur. A imagjinoni dot një shërbes kishe kur dikush sjell të dhjetën dhe bje i vdekur në tokë sepse ka gënjur për të dhjetën? E pra, e shikoni sa shkëputje që kemi? Dhe dini çfarë na thot Biblia me qartësi? Kisha, pak para se Jezusi të kthehet, do të jetë më fuqishme, më lavdishme se kjo kishë që po ju përshkruaj tani. Kuptoni? E di, mendojni këtë gjë, ju lutem futeni në zemër këtë gjë. Këto nuk janë fjalë boshe, kjo është e vërteta. Perëndia thot se lavdia e kishës së mëvonshme do të jetë më e madhe se e kishës së hershme. Dhe një kapitull të tërë tek të vrasë shkriptonitin ja kushtoi përshkrimi të këtij vizioni. Po të shikoni kishën e hershme, ata e shpëtonin të gjithë qytetin. Filipi shkoi në Samari dhe aty u shëruaj gjithë qyteti. Po të shikoni Pietrin, ai e ngriti një vajzë nga të vdekurit. Dhe Biblia thot që e gjithë Jope u shpëtua, i gjithë komuniteti. Nuk bëhet fjalë vetëm për pak njerëz, po flasim këtu për një njeri të paralizuar. Pietri më këmb një njeri të çal dhe e gjithë Lidia dhe Sharoni shpëtohen. Të dy qytetet shpëtohen plotësisht, e kuptoni? Po të shikoni veprat e apostujve 19, thotë se gjithë zona e Azisë e dëgjoi fjalën e Zotit brenda 2 viteve. Nuk kishin internet, nuk kishin televizor, nuk kishin radio. Megjithatë, çdo person që banonte jo në një qytet, por në një rajon të Azisë e dëgjoj fjallën e Zotit në këto 2 vite, kuptoni? Le të tregojmë të sinqertë. A e shohim këtë gjë sot? Shikoni, unë shkoj në qytete dhe flas me kisha me 10-15.000 antarë. Ndjej shumë gazëllim nga ta 10-15.000 antarë, Alek.
Por e dini se çfarë më kalon në përmendje kur shkojnë ato kisha? Po ata 2 milion njerëzit e tjerë të këtij qyteti. E pra, apo ndikohen ata? Përse nuk po shohim qytete të tëra të shpëtohen? Prandaj do t'ju bëj disa pyetje. A dallohemi ne si njerëz të mëdhenj të Perëndisë? Shpresoj të kem vënë pak në siklet tani. Apo jetojmë si Jezusi? Sepse Bibla nuk sugjeron, Bibla urdhëron apo jo? Ajo i urdhëron ata që thonë se rinë në të, duhet të ecim edhe vetë ashtu si ka ecur vetë Jezusi. Ashtë e dukshme në për ne fuqia e mbinatyrshme e qellit? Apo thonë njerëzit për ne, këta janë njerëzit që kanë bërë rëmuj botën. A na duhet i bindim njerëzit që nuk jemi zota, që nuk jemi super burra apo super gra? Apo më ndjek Brooke? A kuptoni? Apo shpëtojmë qytetet të tëra? Le të tregojmë të sinqert. Le të tregojmë të sinqert tani, dakord? A kemi nxjerr justifikime? A kemi ndryshuar teologjinë tonë si kompensim për kryptonitin shpirtëror? Pa mendoni pak. Supermani ka këto fuqitë të tjera të botës. E vetmja gjë që mund t'i neutralizojë ato fuqitë të tjera të botës, e vetmja gjë që mund ta ndalojë atë, është kryptoniti. Po ne, a e kemi ndryshuar teologjinë tonë që të jemi në mes të fuqisë së kryptonitit shpirtëror dhe të jemi ndikuar prej tij, të jemi një lloj si bota as pak ndryshe nga njeriu i botës dhe të jetojmë të kënaqur? Le ta mendoj mirë këtë gjë, dakord? E pra, ka një kryptonit shpirtëror. Dhe kjo gjendet kudo në Bibël, por Pali ja përmend kishës së Korintit. Dhe unë do t'ju a prezantoj, sa për t'ju hapur oreksin për mësimin e radhës, dakord? A mund t'a bëj këtë gjë? Pali thotë tek para Korintasve 11:30. Për këtë arsye ka në mes jush shumë të dobët. Tani shikojni fjalën të dobët. Fjala të dobët, fjala në greqisht që nuk do ta shqiptoj, e keni në libër, do të thotë mungesë force, fuqie, ose të qenit i pafuqishëm dhe i paaftë. Pra, kjo fjalë i referohet shumë aspekteve të ndryshme të jetës, por në përgjithësi e ka fjalën për gjendjen ku mungon fuqia për të qenë ata që jemi në të vërtetë. Ky është kuptimi i saj, dhe Pali thotë që për këtë arsye shumë ndër ju janë të dobët. Pra, një lloj si çishte kryptoniti për Supermanin, edhe kryptoniti shpirtëror është për kishën, për ne si individ. Për këtë ka fjalën Pali këtu, dhe kjo është ajo që duhet të trajtoj tek mësimet e të vrasësh kryptonitin. Por duhet të them një gjë. Libri është voluminos, së bashku do të bëjmë 8 mësime. Unë do të kënaqem së bashku me ju duke folur për të. Por e kam të pamundur që ta trajtoj të gjithë librin. Ndaj do të përmend kulminacionet. Dhe e di se disa prej jush aty në këtë çast po më ndiqni në mënyrë individuale. Po më ndiqni si familje. Po më ndiqni si grup biblik, po më ndiqni si kish. Unë dua t'ju theksoj se sa e rëndësishme është që secili prej jush ta merrni librin të vrasësh kryptonitin dhe ta lexoni. Dhe do ta shihni, e kuptoj që jetët tona janë shumë të ngarkuara dhe shikoni se çfarë bëm. U luta i kërkova Frymës Shenjt, ma jep këtë libër në mënyrë ta tillë që njerëzit ta përtypin në mënyrë ditore. Çdo ditë lexoni një kapitull të shkurtër që do 12 deri në 15 minuta. Nëse jeni një lexues i ngadalt 15, lexuesi shpejt 12, dhe çdo ditë mund të uleni të lexoni atë kapitull dhe pastaj mlidhemi bashkë dhe flasim, dhe do ta kuptoni shumë më tepër. Do të keni brenda vetes shumë më tepër nga fjala e Perëndisë. Ndaj dua t'ju inkurajoj secilin prej jush që ta bëni këtë gjë dhe do të takohemi tek mësimi 2. Jema gëzojmë që jam këtu sërish pranë jush, dhe jemi duke folur se si të vrasësh kryptonitin, dhe jemi tek mësimi 2. Dhe kemi hapur si të thuash një kanaçe me krimba në mësimin e kaluar dhe mendoj të bëj mirë t'i kthemi sërish atij, apo jo. Kur Pali po trajton këtë dobësi, këtë kryptonit të kishës së Korintit. Dhe unë dua që ta shohim në tërësi atë që ai thot këtu. Dhe tek e para Korintasve 11 në vargjet 28-30 ai thot: Por njeriu le të shqyrtoj vetveten dhe kështu të hajë nga buka dhe të pijë nga kupa, sepse ai që ha dhe pi padenjësisht, ha dhe pi një dënim për veten e tij. Por një tjetër përkthim thot pa e nderuar trupin e Zotit. Ha dhe pi një dënim për veten e tij. Ai po i flet kishës, qartë? Kjo është kisha e Korintit, në rregull? Dhe më pas ai thot, për këtë arsye ka mes jush shumë të dobët e të sëmurë dhe mjaft kanë vdekur. Kanë vdekur para kohë. Kjo është një temë shumë serioze. Ashtu siç e thash në mësimin e fundit.
Mendoj se ndonjëherë ne i shmangim këto lloj gjërash kur nuk duhet ta bëjmë. Duhet të them, ka një arsye pse kjo ndodhet në Bibël, ka një arsye pse gjendet në Dhjetën e Re. Pikë së pari më lejoni që ta nis duke theksuar, se Pali po flet për një sjellje specifike këtu, në kishën e Korintit, qartë? Por ajo që ka bërë shumica e njerëzve është që i kanë kufizuar pasojat vetëm tek sjellja specifike. Me fjalë të tjera, ka diçka shumë më të thellë se sa të pish lëngun e rrushit dhe të hash bukën, për të cilën po flasim këtu. Rëndësi ka çfarë qëndron pas asaj që po bëjmë, që na ndihmon të identifikojmë kriptonitin shpirtëror. Tani pikë së pari le të shohim shpejt e shpejt fjalën dobësi. Ju a përmenda shkares javën e kaluar dhe dua t'ju a përsërisë sërisht. Është fjala greke që unë refuzoj ta shqiptoj sepse nuk dua asnjë folës të greqishtes që të inatoset me mua. Por do të thotë mos kesh forcë, fuqi, ose të jesh i pafuqishëm dhe pa forcë. Dhe kur dëgjon thënie të tilla më vjen të bësh, prit pak. Për këtë arsye gjykimi Perëndis ose a mund ta ilustroj në këtë mënyrë? E imagjinoni dot sikur një doktor të diagnostikoj një tumor të vogël tek një burr dhe doktori të mos të doj t'i jap lajmin e keq. Ai thot, do të jetë e vështirë, do t'ja prish ditën. Dhe doktori në vend që t'i thot, hey, ti ke një tumor të vogël, ne mund ta heqim me një procedurë të lehtë, por doktori thot, e di çfarë? Ti je për bukuri, jeta jote është e mrekullueshme. Gëzo gruan dhe fëmijët e tu. Gjithashtu vazhdo të luash sporte, bëj stërvitje, ha shëndetshëm. Por çfarë do të ndodhë 2 vite më pas? Ky burr do të vdesë. Ky tumor i vogël nuk do të mund të operohet më. Pra ky doktor vendosi të mos i jepte këtij burri lajmin e keq për shkak të dashurisë për të. Kjo është mënyra se si sillet edhe Pali me këtë kish, qartë? Dhe unë dua të kthehem aty pas pak. Ndaj ai po thotë, ja se cili është shkaku i dobësisë, kryptonitit. E mbani mend kryptonitin që neutralizoi Supermanin? Ai po thotë këtu se ai mund ta neutralizoj të gjithë këtë kish, në rregull? Davidi, mbreti David. Dhe dua të kthehem tek ajo për të cilën po flasim këtu. Ai quhet mëkat që njihet. Kjo është ajo gjë për të cilën po diskutojmë. Kjo është ajo që po bënin këta njerëz. Kjo nuk ka lidhje vetëm me faktin që po pinin lëngun e rrushit, vetëm tek marrja e darkës së Zotit, por është mëkati i njohur. Dhe unë do të gjej kohën në këtë mësim dhe në atë tjetrin për ta trajtuar atë. Por Davidi pati një kohë kur ai nuk u pendua për mëkatin, për të cilin ishte në djeni. Dëgjoni pak se çfarë thot ai. Ai thot tek Psalmi 32: "Fuqia ime i përngjante thatësisë së verës." Pra shikoni pak, fuqia më ka lënë. Ai në një variant tjetër thuhet: "Të gjitha lëngjet e jetës sime janë tharë." Për shkak se nuk ka larguar mëkatin, mos bindje ndaj Perëndis. Në një tjetër psalm, psalmi 31:10, Davidi tha, forca ime po humbet për shkak të mëkatit tim. Çfarë i bëri kryptoniti Supermanit? Ja përthithi fuqinë e botës nga vinte, forcën e tij, apo jo, qartë? Pra, unë dua t'ju tregoj vëmendjen këtu, dhe është shumë e rëndësishme që ju të rinj të dëgjoni atë që do t'ju them pas pak. Pali nuk thot që ky është shkaku për çdo dobësi, sëmundje apo vdekje të parakoshme ndër ju. Pse nuk e shkruan ai këtë gjë? Sepse ne po jetojmë në një botë mëkatare dhe ka një taks. Me fjalë të tjera, ka njerëz të sëmurë, ka njerëz që vdesin para kohe, ka njerëz që kalojnë mundime që i përballojnë me vështirësi. Jo për shkak të mëkatit, po për shkak se jetojmë në një botë mëkatare dhe kjo është taksa që paguajmë. Apo më ndiqni. Ai mbani mend dishepujt që i than Jezusit? Kush mëkatoi? Ky tipi apo prindrit e tij që ai ka lindur i verbër? E mbani mend? Po çfarë bëri Jezusi? Ai më njëherë dhe me vendosmëri u apreu këtë mundësi të tmerrshme apostujve të tij. Ai u tha, hej, ky njeri nuk ka mëkatuar, as prindrit e tij nuk mëkatuan. Kjo ndodhi që të zbulojë lavdia Perëndis, apo jo? Por gjithashtu kemi edhe anën tjetër. Duhet ta kujtoni atë njeriu që kishte sëmundjen 38 vjeçare që Jezusi e shëroi, apo jo? Tek pellgu i Betesdës, apo jo? Çfarë i thot Jezusi atij? Ai thot, ja, ti u shërove, mos mëkato më që të mos të ndodhë ndonjë gjë e keqe. Pra kjo është ana tjetër. Mëkati ka pasoja, e qartë? Apo më ndiqni? E pra, e mbaj mend kur isha i krishterë i ri. Në fillim të viteve 80. Në disa qarqe, qarkullonte një mësim i tmerrshëm, shumë i tmerrshëm, i tipit. Nëse dikush kishte probleme në jetë, apo ishte i smurë, nëse ishte i dobët, kishte mëkat të fshehtë. Pra kishte një mëkat të fshehtë në jetën e ti. Më besoni, kjo është shumë shqetësuese për zemrën e Perëndis. Dua të them me siguri, Perëndia zemërohet jashtëmase për këtë gjë. Dhe drejtuesit e mirë dhe mësimet shumë të mira biblike e kanë eliminuar këtë gjë.
Qarkullon pak edhe sot, ndaj unë duhet sigurojmë që ne e kuptojmë. Pali nuk thot, ky është shkaku për çdo dobësi, apo sëmundje. Por kemi edhe atë rastin kur Jezusi thot, mos më kato më që të mos të ndodhë në një gjë keqe. Të njëjtën një gjë po trajton edhe pali këtu me këtë kish. Me fjalë të tjera, kjo kish po vuante pasojat për shkak të sjelljes së tyre. Dhe për këtë do të flasim ne, dhe duhet t'ju them patjetër këtë gjë. Nëse nuk flasim për këtë gjë, atëherë na mungon dashuria e vërtetë. E qartë? Ja, për shembull, le të kthehemi tek shembulli i doktorit. Ai ishte me të vërtetë doktor i shqetësuar për pacientin përderisa nuk ia zbuloi atë që do t'i shkaktonte atij burri vdekjen e parakoshme. Jo, kjo është mungesë dashurie. Po të shihni Palin, ai e donte kishën e Korintit. Ai e donte me zell. Ai u thotë tek 2 Korintësve 2:4, sepse për shtrëngimin të madh dhe ankthin në zemër ju shkrova përmes shumë lotësh, jo që të idhurojeni, por që të njihni dashurinë që kam veçanërisht për ju. Dhe duhet ta kuptoni se njeriu që i shkroi këto fjalë dhe u thotë, kjo është arsyeja pse jemi në gjykimin e Perëndis. Është ai që thotë, unë ju dua shumë. Dhe a doni ta dini pse? Sepse Perëndia i do me zell ata. E qartë? Dhe kur dëgjoni fjalën gjykim, nuk mund të mendoni me do emosferi, zjarri dhe sjufuri. Gjykim do të thotë vendim. Perëndia kishte marrë vendimin për të bërë diçka këtu, që do të thotë të bënte një hap mbrapa në këtë drejtim. E qartë? Apo më ndiqni? Pali i thotë këtë kishës së Korintit. Unë do të shpenzoj me gëzim dhe do të shpenzoj krejt për shpirtrat tuaj, megjithëse ju dua më tepër, dua më pak. Pra ajo që thot Pali është, nga që unë ju dua shumë dhe ju them të vërtetën, ju mendoni se nuk ju dua. Ju nuk më doni mua, ju zemëroheni me mua. Para pëlqeni që të dëgjoni ata që ju bëjnë qefin. E kuptoni çfarë duhet të them? Mbaj mend që ka patur një kohë në jetën time kur më njihnin si njeriu më të dashur, më të mirë në të gjithë kishën. Kjo ka ndodhur në mesin e viteve 80. Unë punoja për një kishë me 8000 anëtar. Ne kishim rreth 800 veta në skuadrën tonë dhe në fakt në një pikë u bëm 450. Mua më kishte rënë në vesh që thonin, hej, John Bever është njeriu më i dashur i kishës. Dhe kjo ma bënte qefin. Dhe një ditë isha duke u lutur dhe fryma shenjtë më tha, njerëzit thonë se ti je njeriu më i dashur dhe i mirë në kishë, apo jo? Unë ja ktheva po, ashtu thonë. Dhe keni parasysh kur fryma shenjtë të thotë diçka të tillë dhe ti e kupton që gjërat nuk po marrin një drejtim të mirë. Dhe në fund fare doli për mirë. Dhe mbaj mend që i thash po. Dhe ai më tha, po ti nuk i do vërtet ata. Unë thash, çfarë? Ai më tha, John, a do të dish se përse u thua njerëzve gjëra të mira, vetëm gjëra të mira, edhe kur nuk janë të vërteta? I thash pse? Ai më tha sepse ke frikë se të refuzojnë. Dhe ai tha, kush është fokusi i dashurisë tënde? Ti je. Aty thash, Zoti i madh. Ai më tha, nëse i do vërtet njerëzit, ti do t'i thuash të vërtetën që u nevojitet që të përmirësohen në jetë. Kjo është ajo që Pali po bën këtu. Dhe ajo që ndodhi më pas ishte që ndryshova 180 gradë. U bra i ashpër, i pasjellshëm dhe për shumë vite u sol ashtu. Dhe mbaj mend që në vitin 2001 bëra një konferencë europiane dhe një tip më tha se i kisha rrahur delet. Dhe të them të vërtetën, ai kishte të drejtë. Dhe nga tre kontinente të ndryshme dëgjova. John Bever i rreh delet. Dhe kështu mua anulluan disa takime të rëndësishme ku do të më ftonin të shkoja. Dhe mbaj mend që ajo më nxiti të nis lutjen, siç nuk isha lutur kurrë më parë. I thash Zotit, më mbush me dëmshuri. Dhe mbaj mend që pas kësaj vite më pas shkova në një kishë ku nuk isha qenë për 5 vjet, që para se të ndodhte ky incident në vitin 2001, dhe pastori më tha, "John, metoda jote nuk ka ndryshuar, por dëmshuria të buron nga brenda." Dhe dini, kur e shkrova këtë libër 6 ose 7 herë, desha që të ndaloja së shkruari këtë libër, sepse ky mesazh është i fortë. Dhe dini, fryma e shenjtë më thoshte vazhdimisht, "Jo, jo, jo, sa herë që doja të ndaloja." Ai po punonte me mua për disa gjëra. Dhe unë po mendoja, Zot është gjë e fortë, por e dini se çfarë kuptova? Nëse i dua me të vërtet njerëzit, unë duhet të them të vërtetën. Dhe këtë gjë po bën edhe Pali me këtë kishë. E kuptuat? Le të kthehemi tani tek ajo që ai thotë. Ai thotë, por njeriu le të shqyrtoj vetveten dhe kështu ta hajë nga buka e të pi nga kupa, sepse ai që ha dhe pi pa dënjësisht, ha dhe pi një dënim për veten e tij. Për këtë arsye, ka në mes jush shumë, fiksoni fjalën shumë. Ka shumë të dobët e të sëmur dhe mjaft kanë vdekur. Por do të kishte qenë shumë e lehtë për të gëlltitur nëse Pali do të thoshte, për këtë arsye disa prej jush. Por Pali thot specifikisht, shumë prej jush. E kuptuat? Dhe kjo është ajo që duhet kuptojmë. Pali nuk po i flet individve, ai po i flet të gjithë trupit. Kësaj kishe, kishës në Korint. E kuptuat? Për ta kuptuar më mirë kapitullin 11, duhet të kthehemi te kapitulli 10. Po të kthehemi te kapitulli 10, Pali bën këtë pohim. Ai thot, dhe të gjitha këto gjëra u ndodhën atyre si shembull. Këtu e ka fjalën për Izraelin dhe janë shkruar për paralajmërimin ton, mbi të cilët arriti fundi i botës. Pra këtu te kapitulli 10 Pali nuk po jep vetëm një mësim historie, ai po na jep një ilustrim që na paralajmëron edhe neve sot. E qartë?
Ai hapi kapitullin 10 duke thënë, të gjithë e ndoqën frymën e Perëndisë, ren, të gjithë ata u çliruan nga Egjipti, që është simboli i botës, të gjithë ata u pagëzuan, të gjithë ata hëngrën të njëjtin ushqim frymëror, të gjithë ata e qartë, të gjithë pinë të njëjtën pije shpirtërore, dhe këtu theksohet fjala të gjithë, me fjalë të tjera, ai po i referohet një trupi të vetëm. E kuptuat? Dhe më pas e thot tek e Parë Korintasve 10. E mbani mend nga një kapitull më parë? Ai thot: "Dhe ne të shumtit jemi një bukë." Po ai e ka fjalën për darkën e Zotit sërish apo jo? Pra dua t'ju them këtë, kungimi tyre dhe kungimi ynë janë tërësisht ndryshe. Kungimi ynë ishte një lloj ceremonie, kungimi tyre ishte një vakt i vërtetë. Kuptuat? Pra ne të gjithë ham nga një bukë për të treguar se jemi një trup. Shikoni Izraelin sipas mishit, ata që han flijimet, a nuk janë në bashkësi të altarit? Pra gjithë theksi këtu tek 10-ta dhe 11-ta është të jemi një trup. A e kuptoni këtë? Pra tabloja e madhe këtu është që kisha e Korintit nuk e dallonte trupin e Zotit. Dhe dua t'ju e lexoj. A ishte gjykimi të dobtëve, të sëmurëve dhe të atyre që vdisnin para kohe, një shenjë drejt për drejt për çdo individ që po mëkatonte? Apo ishte gjithë trupi i kishës në Korint në tërësi vuajtës si pasojë e sjelljes së disa prej antarëve të tyre? Dhe kjo është pyetja që do të bëjmë, e kuptoni? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme, por duhet të më ndiqni, qartë? Që ta ilustrojmë këtë duhet të kthehemi tek ajo për të cilën po fliste Pali. Vetëm se le të kalojmë një brez përpara tek brezi i Josueut. Ai e kishte fjalën për brezin e Mojsiut që i nxori nga Egjipti. Tani le të kalojmë tek Josueu. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org faqe për transmetim videosh, falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe. Libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Kur ata kaluan Jordanin, vendi i parë që ata sulmuan ishte Jeriko, apo jo? Por Jeriko ishte një qytet gigant, ishte qyteti që pasi spionët e panë thanë, s'është e mundur. Ishte qyteti që ata panë dhe thanë, është e pamundur. Ata janë gigant, ne jemi karkalecë, apo jo? Ky është një qytet i madh, i fortifikuar. Megjithatë, ata shkuan dhe shkatruan tërë qytetin. Dhe asnjë izraelit nuk u plagos apo u vra. Dhe ata e shkatruan plotësisht atë. Por tani dëgjoni pak. Para se të hynin në Jeriko, Perëndia bëri këtë. Ai dha fjalën e tij për këtë. Dëgjojini. Ai tha: "Qyteti do të shfaroset, ai dhe çdo gjë që është në të. Por ju keni shumë kujdes lidhur me atë që është caktuar të shfaroset." Por i gjithë argjendi, ari dhe sendet prej bronzi dhe hekuri i shenjtrohen Zotit. Do të hynë në thesarin e Zotit. Pra Perëndia dha këtë urdhër. E Jeriko është i imi, është fryti parë. Gjithçka që ka vlerë do të futet në thesarin e Perëndisë. Apo jo, tani. Në fakt Izraeli e shkatroi Jerikon. Askush nuk u lëndua, askush nuk u plagos. Qyteti radhës ku shkuan ishte Ai. Por para se të futen në Ai, shohim një koment të vogël për kontekstin. Sepse tek Josueu 7 thuhet, por bitë e Izraelit kryen një shkelje rreth gjërave të caktuara për shfarosje. Sepse Akani mori disa sende të caktuara për shfarosje, dhe zemërimi i Zotit u ndez kundër bijve të Izraelit. A e dini se nuk thot, por Akani kreu një shkelje ndaj urdhërimeve të Zotit, thuhet e kreu Izraeli. Dhe a e vini re që Perëndia është shumë i zemëruar me Izraelin, dhe jo vetëm me Akanin? Se? Sepse ata janë një trup. Dua të them, nëse grushti im të godet, ti nuk do të zemërohesh me grushtin tim e të thuash, grusht jam i zemëruar me ty, apo jo? Ti do të zemërohesh me mua, apo jo? Ne jemi një trup. Ne nuk duhet të harrojmë këtë gjë. Megjithse jemi shumë gjymtyr, ne jemi një trup i Krishtit. Do me thënë, ej, kur ju vajza shkoni në një salon bukurie për një trajtim dhe ju bëjnë një masazh të kokës, i gjithë trupi juaj e shijon atë, apo jo? Nëse ju prisni gishtin, i gjithë trupi lëndohet nga kjo. Nëse dikë e zë gripi, i gjithë trupi, apo jo? Pra Perëndia nuk thot se është i zemëruar me Akanin, por me Izraelin. Por ata shkojnë ai dhe thonë, ej, ky është një qytet i vogël, le të dërgojmë 3.000 luftëtarë. Dhe këtë e gjejmë tek Josueu 7, vargje 34. Ata dërgojnë vetëm 3.000 luftëtarë sepse është një qytet shumë i lehtë në krahasim me Jerikon. Shikoni se çfarë lexojmë tek Josueu 7, 4 dhe 5. Por para burrave të Ajit u ambathën këmbëve. Dhe burrat e Ajit vranë rreth 36 prej tyre, i ndoqën nga portat e qytetit deri në Shebarim, duke i goditur në tatë pjetë.
Pra duhet të mendoni këtë gjë, Izraeli u mundrën nga ky qytet i vogël. Ata kishin 600,000 luftëtarë që shkuan në Jeriko. Askush nuk u lëndua, askush nuk u vra. Shkojnë në këtë qytet e vogël, 3,000 u mundën keq dhe 36 burra u vran. A e kuptoni se 36 gran ngelën pa burra kur mbaroi betejë? A e kuptoni se 36 prindërve nuk ju kthyen bindë nga betejë? Ata bën 36 funerale. A e kuptoni këtë gjë? Pra Izraeli thotë: Zot, Josue u bie me fytyrë për tokë, drejtuesit, Zoti na ke braktisur, cilja është prirja natyrale në këtë rast? Unë zemëroj me Perëndin. A keni parë ndonjëherë të krishterë të zemëruar me Perëndin? Ju nuk duhet kurrë, dëgjoni, mësojni këtë, mos u zemëroni kurrë me Perëndin. Nëse ekziston ndonjë problem, ai nuk është nga ana e Perëndisë. Perëndia nuk është problemi, e qartë? Dhe ata bien të gjithë përmbys dhe thonë: Perënditi na ke braktisur, e shikoni, më mirë të kishim ndëjtur në shkretë të tjerë. Kjo është një folur e pament. Por Zoti i tha Josue: Çau. Seri përmbys me fytyrë për tokë. Izraeli ka mëkatuar. Ai nuk thot Akani ka mëkatuar, ai nuk thot Izraeli dhe një burr kanë mëkatuar. Ai tha Izraeli ka mëkatuar sepse ata janë një trup. Pra, ata bëjnë gjithë procesin e eliminimit. Perëndia u tregon se kush është njeriu dhe shikoni se çfarë thot Akani, pasi e identifikojnë. Në të vërtetë jam unë që kam mëkatuar kundër Zotit, Perëndisë së Izraelit. Dhe ja çkam bër. Kur pash midis plaçkës një mantel të bukur të shinarit, 200 cikla argjenti dhe një shufërari që peshon 50 cikla, pata një dëshirë të madhe për to dhe i mora. Akani me dashje nuk ju bind Perëndisë. Ai më katoi me dashje. E kuptoni? Izraeli ra prej kryptonitit. Ata ishin të pathyeshëm në Jeriko, por u mundën rënd në një qytet të vogël. Për shkak të kryptonitit shpirtëror. Dhe e maniqme është që pasojat nuk i vuan vetëm një njeri me emrin Akan, por i gjithë kombi. Tani, le të kthemi tek Pali. Shikoni se çfarë thot Pali tek e Parë Korintasve 11. Ai thot: Sepse në të hëngrët, gjithsecili merr darkën e vet më përpara, tu e ka fjalën sërish për darkën e Zotit, dhe njëri ka uri dhe tjetri ishi dehur. Ajo që ka kemi këtu, që thonë edhe komentaret, është që të pasurit vinin më herët dhe i hanin të gjitha ushqimet dhe linin vetëm beturinat për njerëzit e varfër, sepse ju kujtohet ishte një vakt i plot, jo thjesht një ceremoni si ajo që bëjmë ne sot. Pra mëkati këtu është që si binden asaj çka Perëndia u kishte thënë të mos e bënin. Pia, gryksia, lakmia. E shikoni? Më pas Pali vazhdon. Vini re se si thotë që për disa prej jush. A e shikoni këtë? Tani vazhdojmë leximin dhe le të zbresim pak më poshtë. Sepse ai që ha dhe pi padenjësisht, a e kuptoni se çfarë po thot me këtë? E bën për ta dalluar trupin e Zotit. Kur thot trupi i Krishtit, ai nuk e ka fjalën tek buka. Ai e ka fjalën për trupin e Izraelit. A e kuptoni këtë gjë? Ha dhe pi një dënim për veten e tij. Për këtë arsye ka në mes jush shumë. Për këtë arsye ka në mes jush shumë të dobët e të sëmur dhe mjaft kanë vdekur. Tani më lejoni t'ju lexoj këto nga një komentar shumë i respektuar. I quajtur komentari Pillar i Dhjatës së Re. Nuk duhet të supozoni se të sëmurët apo të vdekurit ishin veçanërisht fajtor për mëkat. Por si me shumicën e plagëve të gjykimit hyjnor, plaga mund të bjerë në mënyrë as pak diskriminuese mbi komunitetin në tërësi. A e kuptoni këtë gjë? Mirë pra. Atëherë, a e keni bërë ndonjëherë pyetjen? Se kemi kaq shumë nëna beqare në kishat tona që nuk e mbyllin dot muajin? Përse kemi njerëz që vdesin kaq shpejt në kishat tona para kohe? Përse ka njerëz që nuk mund të shërohen nga sëmundjet? Tek libri veprave të apostëve ata po i shtrinin njerëzit në rrugë dhe ata po shëroheshin. Le të tregojmë të sinqert. E dini se si është puna? Unë po i afrohem të 60-tave, edhe pak bëj 60 vjeç, dhe nuk duroj dot më të mos përballem me të vërtetën. Unë i dua shumë njerëzit. Dua të shoh njerëzit të lirë. Dua të shikoj kishat tona të ndikojnë qytete. Dhe tani po bëj pyetje që të gjithë ne i kemi menduar, por kemi patur frikë t'i bëjmë, por nuk kam për ta bërë më këtë gjë. Dhe lutem që ta kuptoni thelbin e asaj çka po ju them. Lutem që të kuptoni se ne po mundohemi që të gjejmë zgjidhje dhe jo të vëmë gishtin njerëzve. E qartë? Ne duam zgjidhje sepse nuk duam të shohim kryptonitin në kishë. Në rregull? Pra, a mos ndoshta mëkati që praktikojnë disa veta, po ndikon tek jetët e shumë të tjerëve sot në trupin e Krishtit? Më lejoni t'ju jap një tjetër situatë për të cilin flet Pali me të njëjtën fish. Kemi një burr që kryen mëkat me dashje. Ai flet me gruan e babait të tij, me thjeshtrën e tij. Megjithatë ai thot: Unë jam i krishterë.
Unë jam i krishteri përkas Jezusit. Dhe Pali detyrohet të shkruaj kësaj kishe. Dhe unë duhet të ju lexoj 4 vargje të ndryshme nga 13 vargje gjithsej. Është kapitulli më i shkurtër, kapitulli 5 tek e Parë Korintasve. Pali thotë, që të hiqet nga mesi juaj. Ai që ka kryer një punë të tillë. Ja dhe një varg tjetër, pshini pra majan e vjetër, që të jeni një brum i ri, siç jeni pa maja, prandaj nxirreni të ligun nga vetja juaj. Në 4 vargje nga 13 gjithsej, Pali thotë nxirreni. Pse? Sepse ai po jeton me dashje në mëkat. Ai e di se është në mëkat, por vazhdon të thotë se është besimtar. Pali thotë, hej, prit. As mos hani me njerëz të tillë. Ai thotë, nxirrini nga bashkësia juaj. As mos hani me ta, thot ai, po përsa i përket njerëzve të humbur në botë. Ai thot, me ata duhet të hani. Ne duhet të shkojmë në shtëpitë e tyre dhe të ham drek me ta dhe të luajmë basketboll me ta. Dhe të afrohemi me ta. Por Pali e ka fjalën për këtë burrë që thot, unë jam i krishter, por që me dashje nuk i bindet Perëndis. E dini se si është sipas Palit? Është si majaja. Çfarë është majaja? E hidhni në miell dhe përhapet në për të dhe frymbukun. Dhe ajo që po thot Pali është, nëse lejoni këtë kryptonit, këtë mëkat me dashje, nëse praktikoni mëkat me dashje, ai do të përhapet në gjithë kongregacionin. Pra tani që po e kuptoni se përse shumë veta, kemi veprimin e disave dhe përse shumë veta, për shkak se kryptoniti ndikon te komuniteti. Atëherë, unë e kuptoj, se me siguri ka njerëz që thonë, prit pak, ti po më thua se jeta ime do të ndikohet nga ajo që bën njerëzit e tjerë? E po le të shohim ditët e Salomonit, që ishin kohrat kur sipas Biblës nuk kishte as edhe një të varfër. Të gjithë kishin shtëpinë e tyre, kopshtin e tyre, askush nuk merrte me qira. Ata kishin bollok, ata kishin njerëz të shëndetshëm, e qartë? Këto ishin ditët e Salomonit. Po për sa i përket ditëve të Elias, Elia ishte pa që i perëndishëm sa njerëzit e perëndishëm të kohës së Salomonit, por Elia ishte i detyruar të hante ushqim nga goja e korbave. U detyrua të pinte ujin e lumit, përse? Jo për fajt të mëkatit të tij, po për shkak të Ashabit, për fajt e Izraelit, apo jo? Për shkak të idhujtarisë të tyre, për shkak të mëkatit me dashje. Elia nuk bënte një jetë me rati si jeta që bënin njerëzit në kohën e Salomonit. Pra le të mendojmë kështu. Le të jemi pozitiv. Le të jemi ndryshimi. Ju do të thoni, e përse është nevoja t'ju a them këtë? Mirë, pra shikoni, a jeni takuar ndonjëherë? Dhe shpresoj që të më kuptoni ku e kam fjalën. A jeni takuar ndonjëherë me një vajzë që është shumë e shfrenuar? Ajo është e tërbuar, është kokë më vete e me radhë, më pas martohet dhe bëhet me fëmijë. Dhe shikoni që kretë papritur ajo vajzë nuk është më e tërbuar. Po pse? Për shkak se thotë, oh, tani unë jam përgjegjëse për këtë fëmijë, unë jam përgjegjëse për bashkëshortin tim, nuk mund të jem më e tërbuar. Veprimet e mia do të ndikojnë tek burri im, tek fëmia im. Përse nuk mund të sillemi kështu në kishë? Përse nuk mund të kemi një mendësim më të gjerë, më të madhe për trupin e Krishtit, dhe të mendojmë, a do të ndikojë mëkati im me dashje tek të tjerët? Përse nuk mund të jemi në ndryshimi? A e kuptoni se çfarë dua të them? E dini kur po përgatitesha, i telefonova një miku tim, një mik që ka 20 vite në forcat speciale, dhe nuk është thjesht një marinë si forcave speciale, por është instruktor i forcave speciale, dhe di që forcat speciale janë shumë të lidhur, kanë shumë unitet, dhe i telefonova dhe i thash, si është e mundur? Si ndodh që ju në një tokë me 18 burra jeni aq të lidhur njëri me tjetrin? Dhe dini se cila ishte përgjigjja e parë? Ai tha, "John, gjëja e fundit për të cilën mendon një marin se është vetja e tij." Unë i thash, "Çfarë?" Ai më tha, "Ai mendon për 17 burrat e tjerë të tokës." Pastaj tha, "Po të mendosh, John, nëse mendon për veten, ke vetëm një person që kujdeset për ty." Pastaj tha, "Por nëse ke 17 burra të tjerë që kujdesen për ty?" Dhe më pas filloi të predikonte. Dhe më tha, "John, asikur kisha të ishte kështu. Asikur të mos mendonin për veten dhe të nisnin të mendojnë, hey, veprimet e mia, sjelljet e mia, si do të ndikojnë tek të gjithë njerëzit e tjerë të komunitetit tim dhe tek trupi i Krishtit rreth meje. Jini ndryshimi. Kjo është ajo që po them. Le të eliminojmë kryptonitin shpirtëror. Po, mbase ju nuk do të ndikoni drejt për drejt nga mëkati juaj me dashje, në të cilin jeni përfshirë. Por a kuptoni? Ne jemi një trup. Dhe nëse dora ime mëkatoni, gjithë trupi im vuan pasojat e saj. Nëse dora ime vjedh, i gjithë trupi im do të shkojë në burg. E dini, nuk do të më thotë njeri, ja t'ja presim dorën dhe do t'i fusim dorën në burg. Pjesa tjetër e jotja nuk ka problem, nuk ka brazgjë. Ne jemi një trup. Ne jemi një trup i Krishtit. Ai është kreu, ai është kreu, ne jemi trupi. Kjo është e vërteta. Unë e di mirë se këto gjëra janë shumë serioze, apo jo?
por di çfarë, unë besoj me bindje se fryma e shenjtë do që ne të rritemi. Dhe të mos jemi si ajo vajza e shfrenuar, por le të jemi si mamaja që thot, hej, unë do të mbaj përgjegjësi për familjen time, dakord? Mirë, këtë do të vazhdojmë në mësimin e radhës. Ja ku jemi dje masërish tek mësimi 3, apo mbijetoni? A jeni të emocionuar? Duhet të them, është si puna e diagnozës, si me doktorin që diagnostikon pacientin. Nëse ja heqë tumorin, a do t'jetoj a i njeri më gjatë se sa po tash për fillim atë? Pra është një gjë e mirë që ne po e trajtojmë këtë gjë, apo jo? Ndaj, që në fillim të këti mësimi, duhet të kaloj tek një video e shkurtër që ekipi ime ka kryuar në mënyrë të shkëlqyer. Pra le të shohim këtë film të shkurtër me Justinin dhe Angelen. Si kështjell, a nuk është fenomenale? Këtë kam mësuar të palosësh picetën. Në fakt, mund të dhe të mos e besosh, por unë disë të palosë picetat e opera e Sidney. Jo, vërtet e ke? Jo, vërtet e kam bërë. Mund të ta të regoj këtu për të shkë. Do e qefi për të shkë. Mimrëma. A, keni dërkuar më partë e këne? Po, në fakt, kjo është restorant të jeni preferuar. Mirë se erësërish. Jo, zemër, jam shumë i sigur, se nuk kam qënë më parë, po. E që diqë? Vërtet? Po, jo, nuk kemi qënë. Po, po mbije telefoni, pris një sekundë, kërkoj shumë djesë. Po ju, qëfar dëshironi të porosisë? Mendoj se duhet të porosisë këtë pjatën me salmon. Po më duket shumë i mirë. Edhe unë e pëlqej shumë atë. Oh, mrekulli. Po për ju zonj? Oh, unë do të marrë filetovici dhe kotoletën e New Yorkut dhe përzollën 250 gram. Të gjitha jo shumë të pjekurat, lutëm. Fantastike. Kjo ishte një zgjedhje shkëlqyer. Faleminderit. Do t'ja usjell sa më shpejt. Zemër, si kur porosit e pak si shumë, apo jo? Nuk porosis vetëm për një që ta dish. Prit, a... Mos për më thua se ne... Po presim, jemi në pritje? Po, a i do të visë shpejti. E qënë ka t'jallë. O, zotë. Po, sigurisht. O, zotë i ma, zemër, kjo... Ja, ku po vjen tani? Prit, par? Bozhu, mi mbrëma. Më falni për vonesë. Porosita për ty. Po, falemderit, sa mirë që më nje. Më falni, a njeni, njeni gjëjë të duke? Po, a ishtë i dashuri që kam patur në shkollë të mesme? I dashurit nga gjimnazi? Zemëra, a mund të të pyesë çfarë kërkon i dashurit këtu? A mos kam ardhur në një kohë të papërshtatshme? Po, jo, a... Nuk kuptoj se çfarë problemi ka këtu Justin. Po, asu nuk e kuptoj, ku qëndron problemi? Po ti kush je? Zemër! Pusho, po më vë në siklet. Doja që ne të dy të kalonim një mbrëmje të këndshme në restorantin tonë të preferuar. Mirë, pikë së pari, s'kam qenë kur në këtë restorant. Dhe e dyta, qëfar për ndodhë këtu? Ej, zemër, më falë që erta vonë, mos u më ndoj një gjë? Prit pak, seriozisht e keni? Ti, mos e prek më me dorë. Qëfar për ndodhë këtu? Të lutem ullu, nuk ka përse mërzitesh, nuk ka ndodhur gjë. Angela, mos është gjithë shaka kjo? A tako është vërtet me këta djemë? Justin, këta djemë i jo shumë vite më përpara se sa Prit, dy. Qfar? Vërtet ndjen gjelozi në këtë qast? Gjeloz? Angela, nëse e ke arruar, ne jemi të martuar. E di, dhe kalojmë pjesën më të madhe të kohë së bashku. Unë të dua më shumë se të gjithë të dashurit e mi të tjerë. Prandaj ke qenë gjithnjë i përzgjedhur im. I përzgjedhur i jytë? Mos ka ndonjë tjetër që unë se di? Zemër, a ka ndonjë problem? Seriozisht, edhe kam arjeri? Jo, Denis, jemi në rregull. Seriozisht, ja. Mirë, pas pak vjen ushqimi. Mirë, nuk Angela, unoj. Angela, dëgjo. Këta burrat duhet ikin. Dhe ne duhet flasim. Ndryshe, mori fund. Nuk mund ta besoj dot që e the. Ti po trego shumë egoist. Përse duhet me ndosh gjithë një për vetën tënde, që shkatrove restorantin tënd të preferuar? Më falni, më falni. Ore, unë e di që nuk kam qenë kur në këtë restorant. Sa mira që duke. Bon apetit. Faleminderit, Denis. Ky salmon është i shkëlqyer. Edhe ti në këtë restorant i ke propozuar? Ika.
Kjo ishte. Pra, e pranoj që është për të qeshur, është për të qeshur. Por a mund të flasim seriozisht për këtë gjë? Dua të them, neve na duket si diçka e paven. Po thuaj se palidhje. Por, më lejoni që të mbaroj shpejt e shpejt pozitën e Angelës. Në rregull? A është Justin i përzgjedhur i saj? A nuk e do ajo atë më shumë se sa gjithë djemët e tjerë që ishin në tavolinë? Dhe gjithë të tjerët që nuk mundën të vinin tek darka e ditëlindjes? A ndjen ajo pasion për Justin? A nuk kalon ajo pjesën më të madhe të kohës me të? Po pra, mbase ajo kalon 5% apo 10% me burrat e tjerë, apo jo? A nuk është një bashkëshortë e shkëlqyer? Por le të mendojmë pak alternativat. Justin mund të ishte martuar me një grua të ngathët. Mos harroni që Angela është e shkathët. Ajo është gjithnjë një hap përpara. Ai mund të ishte martuar me një grua të ngathët, që nuk di të mbajë në rregull shtëpinë, nuk di të ngatuaj apo jo. Që nuk është shumë e zgjuar e kështu me radhë. Dua të them gjithçka që duhet të bëj ai është ta ndaj me disa burra të tjerë mbase. Në 5% të kohës. Dua të them, ha pra, le ta mendojmë pak këtë gjë apo jo. Ajo që po them duket absurde apo jo? Kemi një vajzë të cilën nuk e kanë mësuar asnjëherë se kur bën një beslidhje me një burr, beslidhjen e martesës, ti i thua lam të mirë të dashurve të vjetër. Tani le ta sjellim në realitet këtë situatë, dakord? Kur një vajzë vesh një fustan të bardhë dhe është duke ecur në korridorin e kishës, sipas marshit të martesës. A e dini në fakt që ajo po komunikon diçka? A e dini se çfarë po bën ajo? Ajo po i thot lam të mirë çdo burri në planet, përveç burrit që e pret para kishës. Ajo po i thot: "Unë nuk do të kem më kur marrëdhënie me një burr tjetër në nivelin romantik dhe do të ndërpres të gjitha marrëdhëniet e vjetra romantike, apo jo?" Dhe ne nuk do të martohemi kur me dikë si Angela, apo jo? Të jemi të sinqert, apo jo? Çfarë na shtyn ne të mendojmë se Jezusi do të kthehet për një nuse që është si Angela? Po mendoni pak. Ne jemi nusja e Krishtit, apo jo? Më lejoni t'ju lexoj diçka nga Efesianëve kapitulli 5. Prandaj njeriu do të lër atin e tij dhe nënën dhe do të ngjitet pas gruas së tij. Dhe të dy do të bëhen një mish i vetëm. Ky mister është i madh. Dëgjoni me kujdes. Por unë e them në lidhje me Krishtin dhe me kishën. Pra që nga fillimi, Zoti donte që beslidhja e martesës të ilustronte marrëdhënien tonë me dhëndrin ton Jezus Krishtin. A e kuptoni? Për këtë arsye ndërhyn edhe Jakobi dhe ju shkruan të krishterve. E pra, a i ka shkruar vetëm të krishterve 15 herë. Në librin e ti të shkurtër a i thot, vëllezër të mi, nuk është një libër që i drejtohet të gjithë njerëzve, është i shkruar vetëm për të krishterët. A i thot atyre tek Jakobi kapitulli 4, vargjet 3-9. Sepse lypni keqës, që të shpenzoni për qefet tuaja, o shkelës dhe shkelëse të kurorës. A nuk e dini se miqësia me botën është armiqësi me Perëndin? Ai pra që do të jetë mik i botës, bëhet armik i Perëndisë. Shenjtroni zemrat, o njerëz me dy mendje. Nuk e di nëse mund të jetë më e qartë se kaq. Kuptohet që ai na është drejtuar neve, që jemi në një lloj situate si ajo e një beslidhje martese. Ky është simboli nuses dhe dhëndrit. Dhëndri është Jezusi dhe ne jemi nusja, apo jo? Tani, si që a thash, këtu ai drejtohet vetëm besimtarve, apo të regohet drastik Jakobi, apo egzageron atë që po thot, duke i quajtur njerëzit të cilët janë besnik të botës dhe Jezusit, shkelës kurore? Kjo nuk është e mundur, nuk ka se si ta egzageroj. E kuptoni se çfarë do thotë ta egzagerosh? E keni parë ndonjëherë një prind që shef fëmijën e tij dhe thot po e bëre prapë këtë gjë? Nuk i kemi punë të mirë. E pra në dy herët e para fëmia e bën kështu apo jo? Por më pas fëmia vendos të vënë në provë prindin dhe asgjë nuk thot. A dini se çfarë thot fëmia? Prindrit e mi nuk e kanë seriozisht atë që thon apo jo? Perëndia ka me të vërtetë atë që thot dhe thot atë që e ka me të vërtetë. E pra këtë gjë nuk duhet harojmë. Mirë? Atëherë dua të vini re që ai thot, shkelës kurore, dhe më pas ai thot. Kjo është pak e vështirë për të përtypur. Në rregull, ai thot, kur ju angazhoheni në një marrëdhënie me botën, ashtu si Angela me të dashurit e vjetër që ju afruan në tavolinë, atëherë bëni veten armiq të Perëndisë. Por Perëndia nuk do të jetë armik i asnjërit prej nesh. Aq më tepër i bijve të tij. Nëse më lejoni do t'ju jap një shembull. Shtetet e Bashkuara gjatë luftës së dytë botërore nuk donin të ishin armiqtë të Japonisë, por kur Japonia bombardoi Pearl Harborin, ata u bën armiqtë të Shteteve të Bashkuara. Kjo është ajo që po thot Jakobi, e qartë? E pra, e vini re
që a i thot shkeles kurore. E vini resërisht atë fjalë në atë varg. Ju shkeles kurore, qartë? Në fakt fjala në greqisht është në femërore. Pra një përkthim më i mirë do të ishte shkelset. Pra varianti i mbretit James dhe varianti i ri mbretit James të dy thon shkeles dhe shkelse. Unë mendoj se përkthyesit e Biblës kishin frikë se mos gra do të mendonin se Jakobi po ju drejton dhe kishtin vetëm grave. Dhe për këtë arsye e mbajtën në maskullore shkelsit, por në fakt shkelse. Dhe ajo më pëlqen më shumë sepse i përmbahet vazhdimësisë së shkrimit. Nëse do të shihni në gjithë jetën e vjetër, Perëndia po e profetizon veten si bashkëshorti dhe Izraeli është gruaja. E pra shikoni tek Isaia, sepse krijuesi yt është dhëndri yt. Emri i tij është Zoti i ushtrive. Shikoni Ezekielin. Do të të gjykoj si gjykohen gratë që shkelin kurorën, ose shikoni Jeremiah. Por ashtu si një grua nuk është besnike ndaj burrit të saj, kështu ju keni qenë jo besnik ndaj meje, o shtëpia e Izraelit, thot Zoti. Dhe këtu Izraeli portretizohet si grua. Mund të shihni edhe Osean. E gjithë jeta e tij ishte një predikim ilustruar se si u martua me Gomerën, gruan jo besnike. Po të kalojmë në dhjetën e re, kemi gjon pak zorin, ai bën pohimin. Ai që ka nusën është dhëndri, por miku i dhëndrit e ka për veten e tij, që ri afër dhe dëgjon, gëzohet shumë për zërin e dhëndrit. Po të shihni Jezusin, Jezusi thot: "Një brez i mbrapsht dhe kur është shkeles." Edhe në këtë rast kjo fjalë është në gjinin femërore. Një brez i mbrapsht kërkon shenjë. Fali, edhe ai na tregon se Jezusi është dhëndri, kurse ne jemi nusja. Kjo është një gjë që shohim në përgjithë shkrimin. Jezusi është dhëndri, ne jemi nusja. Zoti Adi është dhëndri, Izraeli është nusja. E keni qartë apo jo? Pra, është shumë shumë e rëndësishme që të themi këtë pohim, dhe ju ta kuptoni atë që dua të them. Në dhjetën e vjetër, dënimi për rastet kur Izraeli kryen të kurosh shkelje kundër Perëndis, ishte gjithnjë lidhje me dhujtarinë e tyre. E qartë? Po të ktheheni dhe ta studioni, Perëndia do të thotë se jeni kurorë shkeles për shkak të idhujtarisë suaj. Atëherë, ja ku qëndron problemi. Kur mendojmë për idhujtarinë, e dini se çfarë bëjmë? E lidhim vetëm me altaret dhe statujat. Dhe tempujt e qartë. Dhe e lëmë kaq. Dhe themi ne jetojmë në Amerikë, nuk kemi idhujtari. Ne kemi me siguri më tepër idhujtari në kishën moderne sot se në disa nga vendet ku kishin tempuj dhe statuja, qartë? Pra le të identifikojmë me saktësi se çfarë është idhujtaria. Për ta bërë këtë gjë, dua që të shkoj tek Romakëve, kapitulli i parë. Më lejoni që të bëj një pohim përpara se të kalojmë atje. Përshkelja frymërore është idhujtari. E qartë? Idhujtari është kryptoniti që kemi identifikuar. Tani do t'ju tregoj lidhjen midis këtyre të dyjave, dhe po ta shikoni në shkrim aty del shumë e qartë. Në rregull? Por duat ju them se mu deshen tre mësime për të identifikuar më në fund me saktësi se çfarë është kryptoniti vërtet. Është idhujtari, e qartë? Atëherë avantazhi kryptoniti ndaj Supermanit, mos harroni këtë, nuk dalloj shumë lehtë. Pra, le të mendojmë një tablo të idhujtarisë së vërtet. Për ta bërë këtë gjë, le të kthehemi tek Romakëve kapitulli 1 dhe 2. Te Romakëve kapitulli 2 lexojmë: "Sepse kur kombet që s'kan ligj, nga natyra bëjnë punën e ligjit, ata megjithëse s'kan ligj, janë ligj për vetveten." Këta tregojnë veprën e ligjit të shkruar në zemrat e tyre për dëshminë që i jep ndërgjegjja e tyre. Dhe sepse mendimet e tyre akuzojnë ose edhe mbrojnë njëri tjetrin. Po të shikoni të fëmijët tanë kur ishin bebe të vogla, para se t'ju thonim të mos e godasin njëri tjetrin, sepse keni parasysh që të vegjlit e godasin njëri tjetrin dhe pastaj kanë një pamje fajtori në fytyrë, të tipit ose apo bëra diçka të gabuar, nuk u kishim thënë se ishte gabim që të qellonin vëllezrit, por ata e dinin se ishte gabuar. Pse? Sepse ligji perëndis është i shkruar në zemrat tona, e kuptoni? Pra me këtë informacion le të shohim Romakëve kapitulli 1. Këtu te Romakëve kapitulli 1, Pali e ka fjalën për të gjithë njerëzit, ai tha, sepse ajo që mund të dihet për Perëndin, sepse Perëndia u ka shfaqur atyre. Këtu bëhet fjalë për jo besimtarët. Perëndia u ka shfaqur të vërtetën për veten e tij. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhi, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org.
sepse cilësitë e tij të padukshme, fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia e tij duke qenë të dukshme nëpërmjet veprave të tij që nga krimi i botës shihen qartë me qëllim që ata të jenë të pashfaqësueshëm. Dua të shikoni një gjë. Të dukshme. Shikoni fjalën të dukshme. Shihni fjalën qartë. Shihni fjalën të pashfaqësueshëm. A ju ka ndodhur ndonjëherë që dikush ju shoh kur i flisni për Jezusin dhe thotë po ai personi në Afrikë që nuk e ka dëgjuar kur Ungjillin? Ja ku është përgjigja për këtë? Perëndia ka bërë të dukshme dhe kushdo që dëshiron me gjithë shpirt të njohë Krijuesin e tij, Perëndia do t'ia jap atij Ungjillin. Kurse këta po mundohen të nxjerrin një justifikim për çka e din tashmë dhe e refuzojnë në zemrat e tyre. E kuptoni çfarë po them? Shumë mirë. Dhe Pali vazhdon duke thënë, ai thotë, sepse megjithëse njohën Perëndin, nuk e përlëvduan as e falenderuan si Perëndi. Përkundrazi u bën të pamend në arsyetimet e tyre dhe zemra e tyre pa gjykim u erësua. Duke e deklaruar veten të urtë u bën të marrë dhe ndëruan lavdinë e Perëndisë së papritshëm në një shëmbëllim. Ata adhuruan idhuj. Atëherë, fokusi i palit këtu nuk është ndërtimi i shëmbëllimeve. Cili është fokusi? Që megjithëse e njihnin Perëndin, nuk e adhuruan si Perëndi. Dua t'ju tregoj se ku qëndron problemi ynë me këtë varg. Qëndron te përkufizimi i fjalës adhurim. Kur mendojmë për adhurimin sot, e dini se çfarë mendojmë? Mendojmë si i këndojmë një këngë të bukur Jezusit, shumë gadal dhe dritat i ulin. Ne të gjithë na pëlqen të këndojmë Jezusit një këngë të bukur. Kjo është një këngë adhurimi, por ky nuk është adhurimi vërtet. E gjithë paradigma jon në lidhje me adhurimin duhet të ndryshojë. Duhet të bëhet biblike. Me që jam autor që kam shkruar 20 libra, e di që nëse në një libër prezantoj një term që dihet se shumica prej njerëzve nuk e njohin, duhet të jap një përkufizim, apo ta përdor atë në një ilustrim që shpjegon shumë qartë, që herën e parë që e prezantoj. E kuptoni? Edhe Perëndia bën të njëjtën gjë lidhur me një term që ne nuk e njohim mirë, ai duhet të jap një përkufizim, apo jo? Dhe dini se cili është vendi i parë kur Perëndia prezantoi adhurimin? Zanafilla 22. Është rasti kur Abrahami pa shërbëtorin e tij dhe tha: "Unë dhe djali do të shkojmë deri atje dhe do të adhurojmë." Ai nuk do të shkonte atje lart që të këndonte një këngë të ngadalë. Çfarë do të bënte ai atje lart? Ai do të shkonte që t'i bindej me saktësi asaj çka Perëndia i kishte thënë 3 ditë më parë. Perëndia i tha: "Dua të sakrifikosh birin tënd në altar." Pra ai po i bindej Perëndisë. Kjo është arsyeja pse Perëndia i tha bijve të Izraelit: "E dini, më keni lodhur me këngët tuaja. Më lodhët me to. Për mua janë si zhurmë. Për shkak të mënyrës se si jetoni, ju nuk po më bindeni. Adhurimi i vërtet është bindje ndaj Perëndisë." E qartë? E pra, tani që e kuptuam këtë, le ta lexojmë sërish, sepse megjithëse e njohën Perëndin, nuk e përlëvduan as e falenderuan si Perëndi. E kuptoni? Pra tani krejt papritur kuptojmë se i meritojmë. Pra dielli që ndriçon atakon, shiu në atakon, bekimet e tokës në atakojnë dhe nuk mendojmë më se është Perëndia i gjithpushtetshëm, ai që na i ka dhënë të gjitha këto gjëra të bukura. E qartë? Pra mungesa e bindjes dhe mungesa e mirënjohjes, të qenit falendërues, është ajo që ka qëndron pas i dhujtaris. E qartë? Atëherë nëse vazhdojmë leximin aty thuhet, pra ndaj edhe Perëndia ja dorëzojnë pa pastërti në epshet e zemrave të tyre. E kuptuat? Për të shëndëruar trupat e tyre në mes vetë atyre, që shëndëruan të vërtetën e Perëndis në gënjeshtër dhe adhuruan e i shërbyen krijesës në vend të krijuesit, që është i bekuar për jetë. Amen. Pra ajo që thot Pali është se tani do të filloni të bindeni asaj çka është nën mallkim. Dhe do ta shkëmbeni të vërtetën e Perëndis me një gënjeshtër. Ju do të shtypni të vërtetën dhe tani do ta merrni si të vërtetë atë që është gënjeshtër. A e kuptoni? Në rregull. E pra ajo që ndodh tani, ajo që neve na duket si urtësi, në fakt është marrëzi. Ajo që konsiderohet si normale, në fakt nuk është as pak normale. Kjo arrin deri aty sa të etiketohet si e keqe, ajo që është me të vërtetë e mirë. Dhe ajo që është e mirë të quhet e keqe. A e kuptoni? Shikoni se çfarë lexojmë më pas. Prandaj Perëndia i dorëzoi. Perëndia nuk i nxiti ata. Ai i dorëzoi. Kujtoni pak kur i gjithë krijimi u vënë në mallkim. Kur Perëndia ishte i përfshirë në krijimin e kopshtit, gjithçka ishte e bukur. Të gjitha ishin në harmoni. Apo jo? Kur Adami nuk ju bind Perëndis, hynë në skenë sundimtari i kësaj bote, Satani, apo jo?
Dhe tani, ajo që perceptohet si e mirë është në fakt e mallkuar. Ajo që perceptohet si e mirë është në fakt marrëzi. Pra Perëndia i dorëzoi ata në pasionet të turpshme, sepse dëshirat e tyre tani janë të pamoralshme. Morali i tyre është i kompromentuar. Tani vini re që kanë vendosur pika pika pika. Ai dorëzoi në pasionet e tyre të turpshme. Pika pika pika. Pas pak do t'ju shpjegoj këto pika. Ata ndonë se kanë njohur dekretin e drejtë të Perëndisë, sipas të cilit ata që bëjnë gjëra të tilla meritojnë vdekjen. Jo vetëm që i bëjnë, por miratojnë dhe ata që i kryejnë. Atëherë ai shikoni këto pika. Dua t'ju them se ka 137 fjalë brenda atyre pikave. Kalojmë tek ekrani tjetër pasi dua t'ju tregoj një gjë. Shikoni. Në këto 137 fjalë kemi një listë me të gjitha këto shkelje kundër Perëndisë. E pra, këtu shihni urrejtjen, vrasjen, grindjen, mund të shihni kokëforcinë, shkeljen e premtimeve e qartë. Kjo është sjellja që rezulton nga mosbindja ndaj Perëndisë, pra nga idhujtaria. E mbani mend që rënja e idhujtarisë është mosbindja ndaj asaj që na ka thënë Perëndia, për të cilën ne kemi dieni. Sepse ajo që bëjmë ne është që ngrejmë dëshirat tona mbi atë që ai thotë se është e drejtë për ne. Pra ne vendosim se çfarë është e drejtë për ne. E kuptoni këtë? Perëndia thotë: "Unë do të dorëzoj tek ajo që tani është e mallkuar. Busulla juaj morale është e pritur keq. Dhe tani do të përqafoni të mirën si të keqen dhe të keqen si të mirë, apo jo?" Pra, po të shihni të gjitha këto shkeljet, do të vini re se kemi 22 të tilla. Dhe ajo që bëra për shkak të formimit tim si inxhinier, ishte që thash, në rregull, mua më duket se Perëndia flet për njërin nga këto më shumë se për të tjerat. Dhe unë po juja përqindjet për këto 137 fjalë. Shikoni këtu. Në 43.1% nga këto 137 fjalë flitet për homoseksualitetin. Vrasja 1.9%. Trilluesit e leksive 1.9%. Ata që e urrejnë Zotin 1.9%. Të pashpirtët 1.9%. Tani pse ndodh kështu? A është kapur Perëndia me homoseksualët? Jo. Ajo që thot Perëndia është se kjo është një shenjë kohës. Kur homoseksualiteti në një komb, në një shoqëri, në një kulturë fillon të lartësohet, është shenjë që ajo shoqëri është dëm pas idhujtarisë. Një lloj si ti thosh të Perëndisë, e di vetë se çfarë është e mirë për mua, më mirë se ti. Dhe unë do t'i bindem instinkteve të mia. Por instinktet e mia janë të kompromentuara. Ato janë nën mallkim. Për shkak se askush nuk e di më mirë se krijuesi ynë se cila është më e mira për ne. Ajo që ndodh tani është që ne nisim tani. Ajo që bëjmë është që pranojmë dhe ky është progresioni. Ne pranojmë homoseksualitetin apo perversionin seksual, më pas e afirmojmë atë, më pas e duartrokasim apo e nxisim atë. Po të shihni mënyrën se si ka ecur Amerika, ky është drejtimi që ne kemi ndjekur. Ne po inkurajojmë. Po të shihni kanalin National Geographic. Janar 2017, National Geographic trajton të gjithë temën, pothuajse të gjithë temën, dhe jep rëndësi. Është artikulli kryesor mbi revolucionin gjinor, dhe ata paraqiten 15 modele që përfaqësonin të gjitha seksualitetet e ndryshme që mund të zgjedhin njerëzit. Perëndia na ka krijuar burr dhe grua, por ajo që njerëzit kanë bërë është që kanë kthyer në një çështje të drejtave njerëzore. Kjo lidhej me ngjyrën e lëkurës e tjerë. Por çfarë po ndodhani? Ne si shoqëri jo vetëm që e pranojmë, jo vetëm që e afirmojmë, por e miratojmë, por po inkurajojmë njerëzit që të sillen në këtë mënyrë. Dhe ajo që ndodh këtu është se nuk po kapet me homoseksualët apo me personat jo të moralshëm dhe kur është shkelës e merat, po thjesht po thot që një shenjë korave është që ne si njerëz po bëhemi më shumë idhujtar. Dhe idhujtar do thot, Perëndik që këtu, unë e di se për çfarë kam nevojë. Unë nuk dua të të adhuroj ty, nuk dua të bindem. E shini si e zvendësoni adhurimin me bindje në çdo rast, unë do t'i bindem asaj që ka besoj se është më mira për mua. Dhe rrjedhimisht Perëndia thot, unë do t'ju braktis, dhe pasi t'ju braktis, kjo do t'jetë tendenca që do të më ndiqni. E pra, si që mund të shikoni, kjo që po trajtojmë tani, është një çështje shumë e rëndësishme. Është një shenjë e kohëve. Pra pyetja që ngrihet tani është, çfarë lidhje ka kjo idhujtari tani me të krishterët? Sepse në mësimet e ardhshme,
do t'ju tregoj se idhujtaria ka një prevalencë të lartë dhe në mesin e të krishterëve. Dhe ky është kriptoniti me të cilin u përball Pali në Korint. Nuk bëhet fjalë për bukën dhe lëngun e rushit. Problemi ishte idhujtaria. Dhe këtë do t'ju tregoj në mësimet e ardhshme. A keni përfituar ndopak nga këtë mësim? Në rregull, shihemi në mësimin e ardhshëm. Përshëndetje Djema. Arritëm tek mësimi 4. E di që kemi trajtuar disa gjëra shumë të rëndësishme. Por në mësimin e fundit kemi folur për idhujtarinë dhe përsa i përket njerëzimit, është koha kur njerëzimi i thot Perëndisë: "Ej Zot, e di vetë se ç'është e rëndësishme për jetën time, apo jo? Nuk kam nevojë për ty." E pra, rezultati i kësaj është ndërtimi i shëmbëlltyrave dhe statujave dhe altarëve në disa kombe. Në disa kombe të tjera. E gjithë rënja e kësaj është ideja e marrë rreth identitetit të Perëndisë. Dhe tani, po çfarë lidhje ka kjo me të krishterët? Kjo është një temë që duhet ta trajtojmë, sepse në dy mësimet e ardhshme unë do t'ju tregoj se ajo që Pali shpjegon kishës në Korint është se në fakt idhujtaria është rrënja që fshihej pas dobësisë dhe sëmundjes së tyre dhe vdekjeve të parakoshme. Dhe ky është kriptoniti ynë shpirtëror. Pra, idhujtaria mes njerëzve të botës është shumë e keqe, por po ta gjesh në mesin atyre që kanë një beslidhje me Perëndinë është e tmerrshme. Për besimtarin idhujtari do të thotë të kryesh kurorshkelje kundër Perëndisë, në rregull? Pra idhujtaria është kriptonit. Ndaj duaj që së bashku të mendojmë për një gjë. E mbani mend se si Jakobi thotë se jeni kurorshkeles, por nuk mund të kryeni kurorshkelje ndaj dikujt me të cilin nuk keni një beslidhje. Dhe ky është një fakt tjetër që tregon se Jakobi po fliste vetëm me besimtarët kur thotë: "Ju jeni bërë armiq të Perëndisë." Dhe meqëra fjala e ka thënë dy herë këtë pohim: "Jeni bërë armiq të Perëndisë," që do thotë se e ka theksuar. Kjo është mënyra se si shkruanin hebrejt për ta theksuar një gjë, shkruanin dy herë. Ne përdorim pikë çuditse apo shkronja të pjerta apo të zeza, kurse ata shkruanin dy herë. Ai thotë: "Po ja them përsëri, sepse po ju thotë, fiksojeni këtë gjë." Dhe siç e dini, un jam i martuar me Eliza Bevira, apo jo? I vetmi person kundër të cilit mund të kryej kurorshkelje është Liza Bevir. Nuk mund të kryej kurorshkelje ndaj Jane Smithit. Nuk kam beslidhje martese me Jane Smithin. Por mund të kryej kurorshkelje me Jane Smithin, po jo kundër Jane Smithit. Jakobi thotë: "Ju keni kryer kurorshkelje ndaj Perëndisë, e qartë?" Dhe u drejtohet të krishterëve. Por në mënyrë që t'ju prezantoj temën, duhet të kthehemi dhe të shohim jetën e Saulit, në rregull? Mënyrën se si idhujtaria manifestohet tek besimtari. Mbani mend Sauli u bë mbret dhe Perëndia i dha një mesazh shumë specifik nëpërmjet profetit. Cili ishte ky mesazh specifik? Dua që të shkatrosh plotësisht të gjitha amalekitët. Çdo burr, grua, fëmijë, gjithë delet e tyre, gjithë qetë e tyre e me radhë. Dakor? Ai niset bashkë me ushtrinë e tij. Ai shkon dhe vret çdo burr, grua e fëmijë, përveç mbretit, të cilin e mban të gjallë. Ai shkatron të gjitha kafshët, por ruan vetëm më të mirat që t'ju jap njerëzve që t'i ofrojnë si sakrificë para Zotit. Diçka që u kishte urdhëruar Mojsiu, apo jo? Pra tani Sauli kthehet. Ata i ofrojnë delet e merad, por më pas vjen profeti Samuel. Dhe profeti Samuel i thot: "Ti nuk je bindur." Në fakt thot: "Je rebeluar kundër Perëndisë." Tani le të ndalojmë dhe të mendojmë pak për këtë gjë. Le ta zëm se ishin 100,000 amalekit. Ai ka vrar 99,999 prej tyre, apo jo? Njërin e ka lënë të gjallë. Ai ka bërë 99% plus të asaj që i urdhërua të bënte. Mbaj mend një bisedë me një baba që duke më parë më tha: "Kam shumë probleme me djalin tim." Unë e pyeta pse. Ai më thotë: "Djali im është i nervikosur shumë me mua që kape me gjërat që ai nuk i bën." Ai më tha: "Djali më thotë: "Baba, un kam bërë 99% të gjërave që më kërkove. Pse je nervikosur kaq shumë që dola e luajta me miqtë e mi para se të bëja pjesën tjetër? Pse nuk i shikon të mirat që kam bërë, baba?" Dhe unë përgjigja këtij babai të shqetësuar: "Por dije që Perëndia sheh përqindjet e vogla që Sauli nuk bën, sepse ishte Perëndia ai që thotë Sauli u rebelua kundër meje." E megjithatë Sauli bëri 99% plus të asaj çka ju caktua të bënte. Dhe profeti e vuri me shpatulla për muri Saulin dhe në fillim Sauli mundohej të fajsoj popullin, pastaj orvatet të nxjerrë justifikime me radhë dhe më në fund Samueli e gozhdon dhe i thotë këtë: "Sepse rebelimi është si mëkati i shortarisë dhe kryen e çësia është si kulti i idhujve dhe i perëndive shtëpiake, duke qenë se ke hedhur poshtë fjalën e Zotit, edhe ai të ka hedhur poshtë si mbret." Pra Sauli, mbreti Saul refuzoi fjalën e Zotit që ju dha, apo jo? Kështu thot vargu: "Ai u rebelua."
Tani dua të shini një pohim. Kryenërsia është si kulti idhujve dhe perëndive shtëpiake. A mund të ndajmë pak nga pjesa tjetër? Ja shikojni pak këtu. Kryenërsia është kulti idhujve. A dini se përse fjalët është si janë me shkronje të pjerta? A doni ta dini se përse është kështu sepse nuk janë në përkthimin origjinal. Përkthyesit kanë shtuar fjalën është dhe si. Po të doni të dini të vërtetën se cili duhet ishte një përkthim më i mirë, duhet ishte kështu. Kryenërsia është kulti idhujve. Atëherë, fjala kryenërsi ka këtë kuptim. Do të thotë këtë, do të thotë të shtysh mrapa. Kuptuat? Kur e vërteta bëhet e ditur, por ne e largojmë dhe nuk i bindemi Perëndis, kjo është idhujtari. Vullneti ynë, agenda jonë, dëshira jonë vendoset mbi atë që dëshiron Perëndia. Përse e bëri Sauli këtë gjë? A keni menduar ndonjëherë? Sepse në atë kohë, nëse kapje mbretin e një vendi dhe e sillje në pallatin tënd, a ishte një trofe gjallë. Sa herë që do ta shikoje mbretin, do të të kujtoje fakti që e kishe mundur të gjithë kombin e tij. Përse u dha ai njerëzve delet më të mira? Sepse ai do të jetë një mbret i dashur. Përqindjet e pëlqimit do të ngriheshin më shumë, e kuptoni? Dhe ai e vendosi këtë mbi fjalën që i dha Perëndia. E pra, e kuptua deri këtu. Pra, në mësimin e kaluar që trajtuam, e pra, e njëjta gjë është e vërtetë. E mbani mend? Bindja e njerëzve ishte që donin të bënin atë që mendonin se ishte më e mira për ta. Sauli bëri të njëjtën gjë. Pra kjo sjellje thelbësore na bën të shkëmbejmë të vërtetën me një gënjeshtër. E qartë? Tani mashtrimi fillon të hedhë rënjë. E mbani me mend që Sauli tha, unë ju binda. Dhe më në fund Samueli detyrohet ta ballafaqojë apo jo. Pra tani përparsinë kanë mendimet e marra dhe kryeja e veprimeve që nuk duhen bërë. Por po të shihni jetën e Saulit, ai nevrikoset pa mas, është xheloz, mundohet të vrasë një nga shërbëtorët e tij të quajtur David, apo jo? Ai e qëllon me usht. Ai sillet si lajtitur, ai madje shkon edhe tek një shtrik për të marrë udhëzime. Ai përdor një ushtri të tërë për të ndjekur një djalë të ri dhe kujton se po bën gjën e dur. Ai kuptoni se çfarë duhet të them. Mashtrimi që zërin tek ata persona që shpeshherë kanë një marrëdhënie me Perëndin, por zgjedhin dëshirat e tyre përpara asaj që ai zbulon me qartësi në fjalën e tij në shkrim, ata bëhen të verbër për shkak të mosbindjes së tyre. Kjo është arsyeja pse kryenësia, i largohesh bindjes ndaj Perëndis, është idhujtari. Ne vendosim dëshirat tona, atë që duam vetë mbi atë që Perëndia tregon qartë në fjalën e tij. Që t'ju prezantoj aspektin tjetër të idhujtarisë, duhet ju jap dy fjalë të reja. E para që dua të përdorësh fjala kënaqësi. Fjala kënaqësi, sipas përkufizimit në fjalorin anglishtes, është një ndjenjë apo shfaqje kënaqësie se një personi për pronat, statusin apo situatën e tij. Sipas Merriam-Websterit, e kuptuat? Nëse do të shihni fjalën në greqisht, do të thotë të mjaftoj. Të jeti mjaftueshëm, të përmbush dhe që nuk kupton të qenit i fortë dhe në gjendje për të ndihmuar dikë. Tani dua që të përqendroni tek pjesa e fundit e përkufizimit. Të qenit i fort dhe në gjendje për të ndihmuar dikë. Ne nuk mund të shërbejmë në mënyrën e dur, që ta dini ne si besimtar në Jezus Krishtin nuk mund të shërbejmë në mënyrën e dur nëse nuk jemi të kënaqur. Pse? Sepse nëse na mungon kënaqësia, do të shërbejmë gjithnjë nga këndvështrimi. Çfarë do të nxjerrun nga kjo gjë? Çfarë përfitoj unë në këtë mes? E kuptoni? Për këtë arsye Pali thotë Filipianëve kapitulli 4 vargu 11. Nuk e them këtë se jam në nevojë, sepse unë jam mësuar të kënaqem në gjendjen që jam. Pali ishte një shërbëtor. Ai mund të quhet shërbëtori i përsosur. Po pse vallë? Për shkak se nuk kishte fjalën e radhës për të cilën do t'ju flas. Por më parë, më lejoni t'ju lexoj e parë Timoteut 6, para se të kaloj tek fjala e radhës. Perëndishmëria është një mjet që sjell dobi të madhe. Kur njeriu kënaqet me aq sa ka, mos harroni një gjë, ju kënaqeni duke ditur se Perëndia është ai që plotson nevojat tuaja. Ky plotësim mund të mos vi sipas programit tuaj, por nuk do të jetë kurrë vonë. Por kur kemi ushqim dhe mbulesa, jemi të kënaqur me kaq. Vjen re që Pali është i fokusuar tek kënaqësia. Një ditë po lutesha dhe thash, o Zot, më thuaj se cili është përkufizimi për kënaqësinë. Dhe ai tha, të jesh i kënaqur do të thotë të jesh plotësisht i plotësuar në vullnetin tim. Jeta e Jezusit është një tablo e kënaqësisë. E kuptoni? Por po ta shikoni, dua të them, sikur të shikoni vetëm tundimin e parë në shkretë të tij ishte, Jezus plotëson nevojat e tua jashtë asaj që Perëndia siguron. Por sapo ai e kundërshtoi, Perëndia dërgoi ëngjit
dhe ata ja plotësuan gjithçka. Ata e ushqyen me mana, me bukë nga qielli. Po tashini, nuk e di se si ishte mana, por ata e ushqyen, qartë? Nuk dua që ju të ngatroni fjalën kënaqësi me vetë kënaqësi. Jezusi nuk ishte as pak i vetë kënaqur. Dua të them, e shihni se si i përmbys tryezat e shkëmbyesve të parave? E shihni teksa i sheh dishepujt e tij dhe u thot, me një dëshirë dhe pasion të madh, me ziprisje të haja këtë darkë me ju? Po ta shihni që ai ishte shumë i mërzitur teksa shikonte njerëz të sëmurë dhe të lënduar, apo jo? Pra, kënaqësi nuk do të thot vetë kënaqësi. Do të thotë të jesh i kënaqur me vullnetin e Perëndisë. Dhe fjala e kundër që duhet ju prezantoj pas kënaqësisë është fjala lakmitar. A fleti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Atëherë, fjala lakmi, të lakmosh, nuk është një fjalë që e përdorim sot. Dhe prandaj unë do të mundohem ta prezantoj me shumë kujdes këtë fjalë. Sot nuk dëgjoj njerëz që thonë, "A je lakmitar?" Jo, unë kur nuk jam lakmitar. Pra ne nuk flasim sot për lakmin, apo jo? Prandaj le ta përkufizojmë. Përkufizimi në anglisht, sipas Merriam-Webster, është një dëshirë e fortë për të fituar dhe zotruar një të mirë të caktuar. E qartë? Do doja të lexojmë nga Kolosianëve, kapitulli 3, ku do të shohim vargjet e para, në rregull? Në qoftë se ju pra u ringjallët me Krishtin, kërkoni ato gjëra që janë lartë, ku Krishti është ulur në të djathtë të Perëndisë. Keni në mend ato gjëra që janë lartë, jo ato që janë mbi tokë. Nëse e bëni këtë, do të shmangni fjalën që do t'ju prezantoj pas pak, që është fjala lakmi, sepse keni vdekur dhe jeta juaj është fshehur bashkë me Krishtin në Perëndinë. Kur të shfaqet Krishti jeta jonë, atëherë edhe ju do të shfaqeni në lavdi bashkë me të. Pra të kërkosh gjërat lartë dhe të duash ato që janë atje, është çelësi për të qenë i kënaqur. E qartë? Por tani shikoni pak atë që thot Pali në vargjet e radhës. Ai thot tek vargjet 5 dhe 6. Disni pra gjymtyrët tuaj që janë mbi tokë, kur vërim pa pastërtim pasione, dëshirat e këqija dhe lakmin. Thoni gjithë lakmin. Mirë pra, shikoni me vëmendje që është i dhujtari. Pra këtu Pali identifikon se çfarë është i dhujtaria. Lakmia është i dhujtari, e qartë? Për shkak të këtyre zemërimi i Perëndisë vjen përmbi bitë e mosbindjes. Pra kur ne dalim nga gjendja e kënaqësisë, e futemi në atë të lakmisë, ne jemi vendosur nga marrëdhënia intime me Perëndin në altaret e idhujtarisë apo kurorshkeljes. Dakord? Po të shikoni fjalën greke të përkthyer lakmi te Kolosianëve, ajo është një dëshirë e papërshtatshme për më tepër. Por te komentari kritikës dhe shpjegimit të të gjithë Biblës, libër që më pëlqen jashtëzakonisht shumë, nën kupton një frymë vetlartësuese dhe mbërthyese. Pra kënaqësia na largon tutje nga idhujtaria, e qartë? Dhe na afron më shumë me zemrën e Perëndisë. Kurse lakmia na çon tek altaret e idhujtarisë, larg zemrës së Perëndisë. Kjo është arsyeja pse autori i Hebrejve pohon këtë gjë. Sjellja juaj të jetë pa lakmi paraja dhe kënaqeni me atë që keni, sepse vetë Perëndia ka thënë, nuk do të të lë, as nuk do të të braktis. Kështu mund të themi me guxim, Zoti është ndihmuesi im dhe unë nuk do të kem frikë. Çdo të më bëjë njeriu. Pra një krishter përfshihet në idhujtari kur ai apo ajo e shpërfill atë që Perëndia ja ka zbuluar me qartësi, me qëllim që të realizojë një dëshirë të fortë. A e kuptoni thelbin? Pra idhujtaria është mosbindje me dashjen ndaj vullnetit të Perëndisë. Nuk ndodh kur besimtari bie në mëkat, por kur besimtari i dorëzohet mëkatit. Më duhet ta përsëris prap. Nuk është rasti kur besimtari bie në mëkat, por kur besimtari i dorëzohet mëkatit. E qartë? Por po të mendoni për gjithçka që kemi folur, do ta kuptoni se kjo lakmi i përfshin të gjitha gjërat që kemi trajtuar. Po të shihni Akanin, e mbani mend Akanin? Kur e pash midis plaçkës, pata një dëshirë të madhe për to dhe i mora. Në fakt e kam dhe shkrimin këtu. Kur e pash midis plaçkës, pata një dëshirë të madhe për to dhe i mora.
Në një përkthim tjetër thuhet, i dëshirova pa mas. Po të shihni kishën në Korint, Pali u tha atyre, ju jeni ende të kontrolluar nga dëshirat tuaja mëkatare. Ata janë xheloz, janë të përçar, zgjedhin predikuesit e parapëlqyer. Ata kryen kurrëshkelje, ata abuzojnë njëri me tjetrin, dua të them, ata janë të ndarë, ata kanë ngrindje me njëri tjetrin. Po të shikoni Jakobin, Jakobi përshkruan të njëjtat gjëra për të cilat Pali po fliste korintasve. Ai thot, ju jeni xheloz të hidhur. Ai thot, jeni të motivuar nga ambicjet egoiste. U thot, përlesheni dhe luftoni. Të gjitha këto janë rezultate të idhujtarisë. E qartë, shikoni se çfarë thot Jakobi, tek Jakobi 4, vargu 2. Ju keni smirë dhe nuk arini gjë. Pas kësaj ai u thot, jeni kurrëshkelës. Por e shini, e gjithë kjo idhujtari na bën të mendojmë statuja, apo jo? Shëmbull tyra, sarë që lezoni në dhjatën e vjetër për idhujtarin, zvencojeni statujen me atët që ka fshjet pasaj. Mos bindja me dashjen dhe i vullnetit të Perëndis. Kjo është idhujtari e vërtet, a e kuptoni qartë? Mirë, atëherë. Idhujtaria nuk është thjesht mëkat, është mëkat me dashje apo me qëllim. Dhe ky është kryptoniti ynë, e qartë? Po të shikoni Adamin dhe Evën, ata ishin zanafilla e gjithçkaje. Eva pa diçka të mirë tek ajo pemë për të cilën Perëndia u kishte thënë qartë, të mos e hani. Rregull? Pra ajo tani e vendosi veten në pozitën për të thënë, unë e di se çfarë është më e mira për mua, më mirë se sa Perëndia. Pasi zgjedhim këtë rrugë veprimi, mashtrimi ka një fushë të lirë, qartë? E mbani mend Romakëve kapitulli 1, ata e shtypën të vërtetën dhe mashtrimi zuri vend. Apo jo? Përjedhojnë, ne fillojmë të sajojmë ide të pakuptim të lidhur me Perëndin. E shkëmbejmë të vërtetën me një gënjeshtër. Pra nuk ka asnjë ndryshim edhe për besimtarin. Për këtë arsye Jakobi thotë, por bëhuni bërës të fjalës dhe jo vetëm dëgjues. Shikojnë me kujdes, që gënjejnë vetë vetën. A ka më keq se kaq? Përse mendoni se fjalet e para që tha Jezusi kur e pyetën se çfarë do të ndodhte para se ai të kthehesh, ishin, keni kujdes, mos ju gënjejnë. Këto ishin fjalët e para fare. Pse? Sepse ne si njerëz në ditët e fundit, ne do të gjejmë mënyrën për t'i shërbyer Perëndis, por edhe për të realizuar dëshirat tona lakmitare. E kuptoni çfarë dua të them? Por le të vazhdojmë, po shkojmë drejt thelbit. Mirë, a e keni qartë? Mirë atëherë. Fjala gënjejmë nga fjalori Merriam-Webster është të nxisësh parimin si e vërtet apo e vlefshme, të asaj që është e pavlefshme apo e pavërtet. E mbani mend, ne e shtypim të vërtetën me një gënjeshtër. Ne përfaqësojmë gënjeshtrën si të mirë, dhe tani themi se ajo që është me të vërtetë e mirë, është e keqe. Ne nuk mund të zgjedhim vargjet që na pëlqejnë, dhe të shpërfillim vargjet e tjera që nuk na pëlqejnë. Ne duhet të pranojmë të gjithë këshillën e Perëndis sipas dhjatës së re, apo jo? Ai thotë, për shkak se Jakobi tha, sepse nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo bërës, ai përngjan një njeriu që vështron fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë, ai e vështron veten dhe ikën dhe menjëherë haron si që. Përse shohim njerëz që mund të vinë në shërbesa, të vinë në konferenca sot, të këndojnë këngë adhurimi, të duan fjalën që predikohet, por kur dalin jashtë sillen si bota. Ata janë të ndarë, ata janë të përçarë, ata po kryejnë kurvëri. Ata po bëjnë të gjitha ato gjëra që dhjata e re na mëson me qartësi të mos i bëjmë. Ata kanë harruar se çfarë njerëzish janë me të vërtetë. E kanë harruar që kanë natyrën e Jezus Krishtit brenda tyre. Dëgjoni, kur unë isha mëkatar, nuk isha natyrën e Perëndis. Mëkatoja, sepse kështu ishte e natyrshme për mua. Por kur u bëra besimtar, e gjitha natyra ime ndryshoi. Unë u bëra një krijesë e re. Sa herë që mëkatoj, tani unë dal kundër natyrës time. E kuptoni se çfarë po them? Pra tani kur përqafojmë kriptonitin, ajo që bëjmë është që heqim dorë nga energjia jon, heqim dorë nga gjallëria jon. Kemi hequr dorë nga fuqitë e lartme, kemi hequr dorë nga aftësia jon për të ndryshuar botën. Po të shihni Palin ai më në fund i bën thirrje kishës së Korintit. Zgjohuni për drejtësinë dhe mos mëkatoni. Sepse disa nga ju nuk e njohin Perëndin për turpin tuaj po ju them. A e dini se çfarë po i thot Pali këtyre njerëzve? Ka shumë njerëz në qytetin e Korintit që nuk e dinë, nuk e njohin Perëndin, nuk e njohin Jezusin. Ju jeni vetëm Jezusi që ata do të shohin. Po ju e keni përqafuar këtë kriptonit, ju nuk keni fuqitë e lartme, ju nuk po jetoni mbi ta. Pra tani ata nuk e shohin Jezusin e vërtet. A e kuptoni çfarë do të them? A e kuptoni çfarë po ndodh këtu? E pra. Nëse mbani mend, do t'ju kujtoj disa shkrime nga mësimi i parë, keni këtu. Pietri tha, ngrihu. Edhe unë jam njeri. Ai detyrohet i thotë një oficer romak, mjaft më adhurove se unë nuk jam një perëndi. Pali detyrohet të thotë, pse bëni këto gjëra, edhe ne jemi njerëz, të gjithë banorëve të Listrës.
Po të shini qytetarët e Maltës, ndryshuan mendimin dhe thanë se ishte Perëndi. Shikoni pak qytetarët e Thesalonikut, ata thanë, ata që kanë bërë mujë botën. Më dëgjoni këtu me vëmendje. Këto raportime mungonin për kishën në Korint. Po të kthehemi dhe shikoni, dhe mos harroni të gjitha këto gjëra që ishin në ekran, kanë ndodhur fill pas Jezusi u ngrit nga të vdekurit. E kuptuat? Pali po i shkruan kishës në Korint, rreth 30 vite më pas. Po të shihni historinë kishtare dhe të shihni kishën e Korintit, ata nuk kishin ndikim. E mbani mend se si nga kisha e hershme, i gjithë qyteti i Lidjas u shpëtua, i gjithë qyteti i Jopës, qyteti i Samaris, po të shihni rajonin e Azis. Kjo nuk po ndodh në Korint. Pse? Sepse Korinti ka përqafuar kriptonitin shpirtëror. Ata kanë humbur fuqinë e lartme. Arini ta kuptoni? Ata nuk po dallohen. Dhe kjo nuk ndodh me të gjithë, por për disa. Por pasojat bien mbi të gjithë. Pra trupi besimtarve në Korint ishin të paaft të ndryshonin qytetin e tyre. Sërish, dua t'ju them që shkoj dhe predikoj në kisha dhe jam shumë mirënjohës që kisha ka 10.000 veta. Por mendoj po 3 milionat e tjerë në këtë qytet. Po ata ku janë? Përse nuk po e shohin Jezusin e gjallë siç në kishën e hershme? Dhe mbani mend, Zoti thotë që para se të kthehet Jezusi, gjithçka do të ripërtërihet dhe lavdia jon do të jetë shumë e madhe. Unë besoj se nëse e trajtojmë këtë gjë dhe nuk e anashkalojmë temën, unë besoj se ne do të jemi një kishë që edhe një herë ndryshon qytetet. Unë e besoj me gjithë zemër këtë gjë, ndryshe nuk do ta kisha shkruar këtë libër. E pra, ju atë tregova se si idhujtaria shfaqet përmes kryeneqësisë, lakmisë. Por forma më e gënjeshtër e idhujtarisë është ajo që do ta përshkruaj me qartësi në mësimin e radhës. Dhe bëni mirë të mos e humbisni. Do të shihemi. Mirë se erdhët tek mësimi 5. Dhe dua t'i uroj mirëseardhjen me Sven Ardenit. Ardeni zvendëson Alekun, pasi unë dhe Aleku debatuam për mësimet që po u jepja dhe unë i thash ik që këtu. Jo, jo, shaka, nuk është as pak e vërtet. Aleku ka një program shumë të ngarkuar këtë pasdite. Po bën punë të tjera për skuadrën, por Ardeni ishte në audiencë. Ti Arden ke qenë me ne në çdo mësim, dhe jemi të lumtur që je këtu. Atëherë, ne kemi folur për idhujtarinë. Tani le të ndalojmë dhe të bëjmë një përsëritje, në rregull? Kur dëgjojmë fjalën idhujtari, mendja jonë nuk duhet të shkojë më tek altaret, statuja, tempujt apo jo. Ne do të mendojmë për mosbindjen me dashje, të vullnetshme ndaj kryesit tonë. E njëjta gjë edhe kur e dëgjoni fjalën adhurim. Mund të mendojmë për këngët e adhurimit, po ato janë një aspekt i adhurimit. Po kur dëgjojmë fjalën adhurim, çfarë duhet ju kalojë në përmendje? Bindja ndaj Perëndisë. Tani, ajo që po shqyrtojmë së bashku është se si mund ta maskojmë dinakri idhujtarinë në jetën e krishterë. Me fjalë të tjera, si të jesh i pabindur dhe të lësh menjan atë që na thot Perëndia të bëjmë, me mosbindje me dashje, si mund të lakmojmë diçka, duke vendosur dëshirat tona, atë që duam mbi Zotin dhe të jemi gjithsesi në thonjza të krishterë të zellshëm. Për këtë do të flasim sot. Ky është mësimi kryesor ndër të gjithë mësimet. Nëse e kuptoni këtë, ju do të kuptoni mënyrën se si kryptoniti jo vetëm që ka hyrë vjedhur azi dhe ka bërë vend në kishat tona, por po lulëzon në kishat tona. Apo më ndiqni? Shumë mirë. Pra në fillim fare, do të krijoj tablone një historie mjaft të njohur prej nesh. Dhe ata që kanë 3 javë të krishterë njohin këtë histori. Historia e Izraelit që doli nga Egjipti. Ne dimë që kur Izraeli doli nga Egjipti kishte një drejtues, Mojsiun, apo jo? Por pasi Mojsiu e çliroi Izraelin nga Egjipti, destinacioni i tij, vendi ku donte t'i çonte patjetër ishte Mali Sinai, jo në tokën e premtuar. Sepse nuk duhet t'i çosh tek toka e premtuar para se t'i çosh tek premtuesi në fillim, apo jo? Duhet të them, mendoni pak për Mojsiun. Ai jeton në shtëpinë më të bukur në botë, apo jo? A i ka pasurit më të mëdhaja në botë të trashguara nga i gjyshi? A kishtë ndonjë arsye a i në botë për të praktisur Egjiptin përvesa që kishtë përjetuar praninë e Perëndisë të Mali Sinai, të shkurja që digjej? Dhe i thotë, dua që këta njerëz të përjetojnë këtë prani të mrekullueshme që kanë përjetuar edhe unë të shkurja që digjej. A i qonë të këmali Sinai, Perëndia zbret dhe i thotë Mojsiut, Mojsi, dëgjojni pak të. Në fakt, do t'ju jap shkrimin. A i thot, kështu do t'ju thuash shtëpisë e Jakobit, dhe këtë do t'ju thuash bijve të Izraelit. Ju e pat atë që u bëra Egjiptasve dhe si u solla, mbi krah shqiponje pran meje. Shihni fjalët, ju solla pran meje. Kjo është e gjithë arsyeja pse Perëndia ju çliroi nga bota. E gjithë arsyeja pse Perëndia ju çliroi nga bota ishte që t'ju afronte pran vetes. Ai ka dëshirë për ju,
ai dëshiron të ketë një marrëdhënie me ju. Dëgjoni, të gjithë ju që shikoni. Ai dëshiron të ju njohë ju sa më nga afër. Pra Perëndia i thot këtë Mojsiut, dhe i thot, Mojsi, i thot ati, i thuaj popullit të lajë robat e tyre, apo jo? Mirë, dikush e lexon thot, wow, mos është Zoti i fiksuar pas i gjenës, mos valdo që njerëzit jenë të pastërt, mos kenë aromë sjetullet e të tjera si këto me radhë? Jo, ajo që do Perëndia është të heqim ndyrsinë e Egjiptit nga trupi, sepse Perëndia do një marrëdhënie autentike me ta. E pra, Egjipti bota, cili është i gjithë fokus i botës, gjithçka që është në botë, që janë dëshirat e mishit, dëshirat e syve dhe krenaria e jetës. Le ta shprehim në një mënyrë më të kuptueshme. Bota dëshiron gjëra, bota dëshiron prona, bota dëshiron status, bota dëshiron seks. Këto janë ato që kërkon bota, e qartë? Kuptoni? E pra, Perëndia thotë, ej, nëse kjo është ajo që kërkoni, nuk mund të keni një marrëdhënie autentike. Një marrëdhënie e thellë dhe e vërtet krijohet sa herë që njerëzit çfarë? Duan t'ja kushtojnë veten njëri tjetrit apo jo? Kështu është. Pra Perëndia thotë, hiqeni ndyrsinë e Egjiptit që të kemi së bashku një marrëdhënie të mrekullueshme intime, apo jo? E pra. Mojsiu e bën këtë gjë. Populli përgatitet dhe në ditën e tretë Zoti zbret nga mali. Kur Zoti zbret nga mali, e dini çfarë bën ata? Të gjithë ulrasin dhe ja mbathin vrapit. Ata janë të tmerruar nga Perëndia. Dhe i thon Mojsiut, ja çfarë i thon me saktësi, tek vargu 19. Fol ti me ne dhe ne do të të dëgjojmë. Por të mos na flas Perëndia që të mos vdesim. E pra, imagjinoni dot se sa u zhgënjë Zoti, sepse e dini që ai kishte pritur rreth 430 vite që të zhvillonte një marrëdhënie të ngushtë me këta njerëz. Ai vjen dhe u zbulon veten dhe ata ja mbathin vrapit. Dua të them, un prita 9 muaj që të lindë Ardeni, apo jo? Dhe tre djemtë e mi të tjerë dhe rria aty dhe u thoja atyre, ej zemër, e ke parasysh? Kur Liza ishte 7 zanë dhe barkun e kishte të madhe, unë u thoja, me zi presa të lindësh, me zi presa të mbaj në dorë të flasë me ty, të dëgjoj zërin tënd dhe ti mrinë e ti. A e dini mbaj mend që në muajin e 9 me zi po prisja që fëmija të lindë, apo jo? E po Perëndia kishte 430 vite që priste. Por imagjinoni pak Ardeni të dilte dhe të thoshte, jo, mami, fol ti me babin. Na i thuaj ti mesazhin e ti, ne do ta dëgjojmë dhe do ta bëjmë atë. Dua të them, unë do t'isha e lënduar në shpirt. Imagjinoni se sa është lënduar Perëndia, e njëjta gjë dhe Perëndia thot. A, do duhet të përgatis prifrinë. Atëherë çfarë është prifti? Prifti është një person që flet me Perëndinë në emër të popullit. Është një lloj sikur Ardeni të lindej dhe të thoshte, nuk dua të të shoh. A mund të flas me Addisonin? Addison, fol ti me babin dhe na thuaj çdo gjë që babi thot. Dhe mua nuk më jepet kur mundësia të flas drejt për drejt me Ardenin. Kjo është gjë shumë e trisht. Ai shumë u lundua Perëndia, e kuptoni? Në rregull, pra. Perëndia bën një deklaratë dhe i thot Mojsiut. I thot, shko zbrit poshtë, pastaj ngjitu ti dhe Aroni bashkë me ty. Pse e thot Perëndia një gjë të tillë? Sepse Perëndia thot, duhet të kem prift të rinj dhe po zgjedh Aronin si prift. Pra është nevoja që ai të vi këtu lart bashkë me ty, e qartë? Mirë, por kjo nuk ishte dëshira e tij fillestare. Sepse kur ata erdhën për herë të parë nga Egjipti, dëgjoni se çfarë i tha Perëndia të gjithë kombit, dhe do të jeni për mua një mbretëri përfitërinjsh. Dhe një kombi shenjtë. Këto janë fjalët që do të thuash bijve të Izraelit. Perëndia donte që të gjithë të mund të flisnin drejt për drejt me të. Por Zoti tha, për shkak se ata janë mbathën këmbëve, unë duhet të përgatis përfitërinj. Aron, ti je prift. Por interesante është që Aroni nuk u ngjit në majë. Aroni përfundon duke u kthyer në kamp, sepse ai ndiej më rehat në kishë sesa në praninë e Perëndisë. E dini se ka njerëz që ndihen më rehat në komunitet sesa në praninë e Zotit. Unë them të jemi rehat në të dy vendet, por më tepër në praninë e Perëndisë, apo jo? Pra Aroni përfundon në fund dhe Mojsiu shkon në majë për 40 ditë e 40 natë. Tani shikoni ja se çfarë ndodh. Shikoni tek Eksodi 32 vargu 1. Por populli duke parë që Mojsiu po vononte të zbriste nga mali, u mblodh rreth Aronit, pse u mblodh rreth Aronit, sepse Aroni kishte dhuntinë e drejtimit. Dhe kjo dhuntia e drejtimit që Perëndia i jep një personi i afron njerëzit rreth tij. Dhe i afron ata pavarësisht nëse kemi qenë në praninë e Zotit apo jo. Dhe në këtë çast ai po tërheq njerëzit për shkak se ka dhuntinë e drejtuesit në jetën e tij. Edhe pse Aroni duhet të ishte në majë të malit, por nuk është aty apo jo. U mblodhën rreth Aronit dhe i tha: "Haj tani, na bëj një perëndi." Shikoni fjalët, Perëndi, Zoti ju flas për këtë fjalë, ndaj shiheni me vëmendje. Të shkoj para nesh, se sa për Mojsiun, ata nuk thon sa për Zotin e Gjithpushtetshëm. Ata thon sa për Mojsiun, njeriu që na nxori nga vendi i Egjiptit nuk din çfarë i ka ndodhur. Atëra e shihni fjalën Perëndi aty në hebraisht. Është fjalë shumë interesante, fjala Elohim. Mirë. Ajo gjendet rreth 2600 herë në Dhjetën e Vjetër. Tani, 2000, më shumë se 2250 herë i referohet Zotit e Gjithpushtetshëm, të cilit i shërbejmë.
Elohim, lejoni t'ju jap një shembull, Zana filla një, fjala Elohim shfaqet 32 herë. Në fillim Perëndia krijoi qejt dhe tokën. E keni parasysh, në fillim Elohim krijoi qejt dhe tokën. Atëherë, diçka më shumë se 250 herë në Dhjetën e Vjetër, Elohim nën kupton një perëndi të ram. Si për shembull Dagoni, tek e Parë Samuelit 5:7, Bali, tek e Parë Mbretërve 18:21, pra duhet të lexoni gjithë një shkrimin në kontekst. E dini në shumicën e rasteve i referohet Zotit të gjithpushtetshëm, por duhet të lexoni kontekstin për të kuptuar se për kë është fjala, qartë? Pra e dini se çfarë ndodhi? Ata i thanë, "Na bëj një perëndi që të shkojë para nesh." Nëse dim se çfarë ka ndodhur me Mojsiun. Pra Aroni u thotë, "Sillni gjitharin, silleni tek unë dhe Bibla thotë se ai e bëri një viç, duke gdhendur ata apo jo." Mirë. Atëherë pasi e bën këtë, njerëzit shohin drejt te viçi dhe vargu 4 thuhet, "O Izrael, ky është Perëndia yt." Sërish fjala në hebraisht është Elohim. O Izrael, ky është Elohimi yt, që të nxori nga vendi i Egjiptit. Gjithsesi, këtu nuk e kuptoj me siguri nëse i referohen një zoti të rem apo zoti të gjithpushtetshëm apo jo. Këtë e zbulojmë në vargun e radhës, sepse te vargu i radhës, kur Aroni e pa, shikoi se çfarë tha Aroni. Ai tha: "Nesër do të jetë fest për nder të Zotit." Fjala Zot e përdorur këtu e dini se cila është ajo fjalë? Është Yahweh. A e dini se Yahweh është fjala më e shenjtë në të gjithë Dhjetën e Vjetër? Është emri i përveçëm i të vetmit Zot të vërtet. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga Biblioteka e Madhe, libra elektronik, video mesazhit, libra dhe mësime audio, programe televizive, Bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. Tek fjalori plot i studimit të fjalëve të Biblës thot se fjala i referohet emrit të përveçëm të Perëndisë së Izraelit, në veçanti emri me anë të cilit ai ia zbuloi veten Mojsiu tek Eksodi 6:2-3. Deri në rilindje është shkruar pazanore në tekstin e Dhjetës së Vjetër në hebraisht, në formën e YHWH, sepse është emër shumë i shenjtë. Ai nuk përdoret kur për të përshkruar një perëndi të rem, kur? Në të gjithë Dhjetën e Vjetër, përveç se këtu. Dhe dini se çfarë bëjnë ata? Shohin drejt nga ai Yahweh. Duhet të them atë viç. Dhe thon, "Ky është Yahweh që na ka nxjerr nga Egjipti." Pra ata e pranonin gjithsesi se Yahweh i kishte çliruar nga Egjipti. Ata e pranonin tashmë që ai shëroi. U kujdes për ta? Por tani e kanë shëndëruar në një shëmbulltyr të rem të Yahwehs, që do t'ju jepte atë që donin, e qartë? Apo më ndiqni? Shumë mirë. Pra, më lejoni t'ju them këtë. Në shërbimin tonë këtu në Messenger International, kemi një KOO, Krye Oficiali Operacioneve. Kemi një KFO, Krye Financiari në Operacioneve, e qartë? Pra, Liza dhe unë kemi përcaktuar disa gjëra që duhet i bëj stafin. Skuadra jonë, apo e? E theksojmë se duham një mjedis familjar, por duham një mjedis profesionist, theksojmë se duham nën torpun brenda të torve, theksojmë se duham që saher që njerëzit të vinë këtu të ndjenë ngrohtësi dhe dashuri dhe mikpritje. E theksojmë se duham një mjedis argëtues. Pra e dini se sa kavanoza me reçel, kemi njerëz që luajnë basketbol, kosha duhet të them, të gjitha zyrat tona janë ndërtuar në mënyrë të atill që të kemi një përvojë shumë të kënaqshme, apo jo? Imagjinoni pak se kur unë dhe Liza të ikim në udhtim dhe le ta zëm se edhe KOO-ja ynë niset në udhtim dhe le t'i caktojmë një emër fiktiv tim. KOO-ja ikën. Dhe Jeffi që është KFO-ja merr drejtimin më pas. Dhe le ta zëm se ai thotë: "Ej, dëgjoni pak, John dhe Liza duan që të argëtohemi në punë. Le të marrim një DJ, të bëjmë tym, drita, të marrim një fuçi me birrë dhe pasi t'i sjellim këto, ata kërcejnë, argëtohen pa mas." E, kemi bërë argëtues vendin e punës. Johnny është shumë i kënaqur, apo jo? Atëherë, apo filloni të kuptoni se çfarë po ndodh këtu? Këta kanë realizuar një aspekt të urdhërimit tim. E kuptoni çfarë dua të them? Një disë argëtues, por ata i kanë neglizhuar të gjitha aspektet e tjera që u kam kërkuar. Nëntor rendiment në 8 orë pune, e me radhë. Kjo ishte pikërisht ajo që ndodh në këtë rast. Po, ky është Yahweh që i kishte çliruar nga Egjipti. Por jo, nuk është Yahweh, sepse dini se çfarë bën? Lexojeni tek vargu 6, Eksodi 32 vargu 6. Të nesërmen ata u ngritën, ofruan holokauste. Le ta sjellim në kohë vargun. Ata shkuan në kishë apo jo? Ata shkuan në konferencë.
Apo më ndihni? Në rregull. Pra ata bën detyrën e krishterë dhe çuan fli falënderimi. Populli ul për të ngrënë e për të pirë, pastaj u ngrit për të dëfryer. Atëherë çfarë do të thotë që u ngrit për të dëfryer? Filluan të dëfrenin, të shfrenuar nga ana seksuale. E me radhë. A doni ta dini arsyen? Sepse popujt e tjerë u argëtuan me sjelljen e tyre. Pra me fjalë të tjera, sjellja e tyre duhet të ketë qenë aq e turpshme saqë të rrohojë vëmendjen e kombeve për qarkë. E qartë? Por vazhdojnë të thonë Jahwe na çliroi nga Egjipti. Pra ta kanë krijuar një Jahwe të rend. A e shikoni këtë gjë? A e kuptoni? Tani le të kthehemi tek zyra. K-O-O-ja im, apo jo, Timi, kthehet dhe shes se çfarë ka bërë Jeffi, K-O-ja. Çfarë do të bëj Timi? Çfarë po bëni? Do të pushoj DJ-n, do të flak fuqin me birë. Çfarë po bëni kështu? Keni në anglizuar 9 orë të punës dhe nisë të tregoje me radhe me radhe. Kjo është ajo që bëri Mojsiu. Sepse Perëndia e sheh Mojsiun dhe i thot, populli, ata janë populli im. Ata janë bërë të korruptuar. Apo jo? Zbrit atje poshtë. Dhe kështu ai zbret dhe ai, te ku shkoni pari? Ai shkon te Karoni. Çfarë ke bërë kështu? I thot. Pra. Bëhet korrigjimi. Dhe shini dhe mund ta përfundoni leximin e kësaj historie tek Eksodi në Bibël. Është një histori vërtet e trishtë. Pyetja që kam tani është, a kemi krijuar një Jezus të rem? Me fjalë të tjera, a themi, o, Jezusi na shpëtoi. Jahwe na çliroi nga Egjipti, apo jo? Jezusi më ka shëruar. Jahwe na ka shëruar. Jezusi ka siguruar për mua. Jahwe siguroi për ta. Nëse e kemi shëndruar në imazhin e një Jezus të rem, ai se ka problem që të bëjmë atë që dhjata e re na thot qartë të mos e bëjmë. Ai se ka problem të sillemi në mënyrë të turshme. Ai nuk e ka problem. Apo më ndihni? Që ta kuptoni më mirë atë që duhet të them. Ekipi ynë përgatiti këtë video të shkëlqyer me titullin Jezusi i Rem. Do ta shohim. Shikojeni. Atëherë, apo filmojmë. A jemi gati? Aksion. Mua më pëlqen të mendoj se jam shumë i ngjashëm me Jezusin. Base pak më ndryshe. Nuk jam Jezusi i 2000 viteve më parë, sepse kjo do të ishte e çuditshme. Por, me siguri, diçka po e bëj siç duhet, pasi tani plot njerëz kanë filluar të më ndjekin. Po, ka plot njerëz që ndjekin këtë tipin dhe unë mendova se ai mund të bëj shumë gjëra për jetën time. Atëherë, përse të mos e ndjek? Teddy, si shumë njerëz, më ka kërkuar që të shkoj tek ai dhe t'i jap këshilla dhe mendim gjatë ditës. Nëse do të shënosh, duhet të kërcesh. Jepi Cezarit atë që është Cezarit. Jepini një mundësi. Ted, eja tani të kontrollojmë llogarinë tënde në Instagram. Kush është kjo? Kush është kjo? E, pak, e di, më lërë ta shpjegoj. Ajo më ka shtuar vetë. Unë duhet të kemi ndikim në brezin tim. Kërkesë për miqësi pranohet. Oh, kërkoj të lidhem për hashtag të flasim për Biblën. Po, pse e bëre këtë gjë? Ai bën shumë pyetje. Mendoj se me kalimin e kohës nuk do t'i bëjmë ato pyetje. Ted, femër sensuale, jetë nxehtë. Do të kesh ndikim? Njerëzit nuk i dëgjojnë njerëzit të shumtuar. Çfarë po thua? Si bëjmë rregull? Po të kemi një grua jorse, njerëzit do të më dëgjojnë më shumë? Kjo është një këshillë e çuditshme. Unë jam në një zgjedh, gjë që shihet lehtësisht. Dhe këto barra janë të lehta. Unë kujtova se do të ndërtoheshim shpirtërisht, por për të është më e rëndësishme që të bëjmë stërvitjen palestër. Si të thuash, do të ketë më tepër ndjekës, më tepër pëlqime. Pra, më së shumti janë shkrime. E pe këtë? Kota e fundit se jeta jon ka qenë e vështirë. Ka qenë disi e vështirë. Pra, sa herë që lexoj Biblën, çfarë duhet të lexoj? Dgjoj. Ajo që duhet të lexosh është varianti i standardizuar i mijëvjeçarit. I kanë hequr të gjitha paralajmërimet, gjithë ndreqjet dhe kanë lënë gjërat pozitive. MSV-ja ishte më shumë e mbushur me meme dhe postime në Facebook. Mendoj se Teddy ka ndryshuar. Për shkak se nuk është aq shumë interesuar. Dua të them, unë duhet të afrohem me të, sepse atij duhet vetëm një person i cili t'i jap këshilla. I duhet dikush që t'i gjendet pranë atij tani. Hapi syt, o torolla.
Po të kisha 100 dele dhe një të humta, a mendon si do të lija 99 të tjerat? Po ja, unë... Jo, kam 99 probleme dhe delja së është një prej tyre. Dhe mendoj se në fund të ditës, nëse mund të abindi këtë, të humbi interesin. Game of Thrones! Game of Thrones! Në fakt kam dëgjuar se është shumë erotik. Ted, a e ke lexuar Dhjatën e Vjetër? Nuk mendoj se duhet ta shikojmë. Nëse se di ku ke qenë, nuk e di se ku po shkon. Historik? Jo, për një periudhë. Jo. Po ta bindi këtë të mos merakoset aq shumë. Atëherë, kam bërë një punë shumë të mirë. Në fakt, nuk është se ka ndryshuar ndonjë ende, po për sa i përket pendesës ama, a nuk duhet pendohem ç'e bëra atë gjë? Ska rëndësi. Ska rëndësi? Po, pa ato janë të kohës, para kryqit. Dua të them, në fakt ndihem shumë më inkurajuar ku jam pranë ti, dhe kjo gjë më pëlqen shumë. Mos u shqetëso, je i lumtur plako, tet, shlirohu. Mirë? Unë dua që të gjithë të jenë të lumtur. A nuk e thot edhe Bibla që Perëndia krijoi çdo bim në farat e saj. Edhe pse është e lishme, nuk më duket e drejtë. Ku është ai tani? Ai ka shkuar të blejë diçka. E lash të merrte makinën time. Ai duhet të kthehet së shpejti. Alo, Ted. Çfarë duke bër? Jam duke ardhur. A ke një patent? Do patentën time? Ti vetë nuk ke? Kam licencë bashkimi, licencë zdruktari, por ato kanë skaduar. Po lejen e qarkullimit? Më prisni, kthehemi pas pak. Pra, si po shkojnë gjërat me Tedin? Kam disa shqetësime. Mirë, po fillova të lexoj Biblën e vërtet. Jo më së vënë në Facebookun. Ai po fillon të bëhet një njeri i ri dhe tani më duket se po e humbi jetën e tij, gjë për të cilën e paralajmërova. E kuptova se po merra pak informacion dhe jo të gjithë informacionin. Pra ky Jezus i shëroi gjithë të sëmurët, shëroi gjithë të verbrit, ky Jezus ecte mbi ujë. E kuptova se megjithse diçka duket e mirë, kjo s'do thotë që është nga Zoti. Duhet i përmbajmë asaj që ai thot këtu. Dhe në fakt jam çliruar. Kjo ishte gjithçka vërtet madhështore. Shpresoj që gjërat të shkojnë mirë. I uroj vetëm më të mirën, megjithse s'besoj se do t'i vi, por s'ka gjë. Shpresoj që gjërat të ecin. Mezi po marr frymë me këtë veshje. S'mërinte mirë. Mjekra ishte tepër e madhe. Shumë e drejtë për drejtë, apo jo? Po ashtu është, ta hap syt, apo jo? Dua të them, e dini, në fakt dua t'ju pyes, dua t'ju bëj disa pyetje. Dhe dua që të ndalojmë dhe të mendojmë për këto gjëra, në rregull? A kemi bërë këtë gjë duke mos shpallur të gjithë këshillën e Dhjatës së Re? Me fjalë të tjera, a kemi zgjedhur ato shkrime që na pëlqejnë dhe kemi lënë më njëan ato shkrime që mbase na kërkojnë të bëjmë një jetë të perëndishme? A mund të fokusohemi vetëm këtu? Dua të ndaloni e të mendoni për këto pyetje. A mund të fokusohemi vetëm tek aspekti fjalëve të Jezusit që nuk bien ndesh me mbrapshtitë e përcaktuara nga shoqëria jonë? A mund të krijojmë një Jezus që nuk përballet me zakonet jo të perëndishme të kulturës sonë? A mund të shmangim përmendjen e atyre gjërave që ai uren dhe të shpallim vetëm fjalë të konsideruara të admirueshme nga shoqëria? Apo i shpërfillim me dashje çështjet sfiduese të Dhjatës së Re? A mund të zgjerojmë rrugën dhe portën që të çon në jetë? A mund të besojmë se nëse një person bën një lutje të shpikur, ai do të shpëtohet automatikisht? A kemi krijuar një Jezus të re, ndryshe nga ai që na zbulon e gjithë këshilla e Dhjatës së Re? Ali na bën një deklaratë që mendojmë se nuk duhet ta shpërfillim. Është një deklaratë shumë e rëndësishme. Ai thotë: "Prandaj sot, po ju jap një dëshmi, se unë jam i pastër nga gjaku i të gjithve, sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndisë." Pali tha, nëse dikush pëson vdekje të përjetshme, ky nuk është faji. A mund ta themi këtë sot ne si Pali? Pse thot ai këtë gjë? Po ju a lexoj edhe një herë këtë varg, ai tha. Prandaj sot po ju jap një dëshmi, sepse unë jam i pastër nga gjaku i të gjithëve, sepse nuk u tërhoqa për të mos ju treguar gjithë këshillën e Perëndisë. Ai tha, nuk mbaj përgjegjësi nëse dikush shkon në vdekje të përjetshme, pasi unë u shpalla gjithë këshillën e Perëndisë.
dhe dua që të ndalojmë këtu dhe të mendojmë. A kemi gjetur aspekte të mësimeve të Jezusit në dhjatën e re që na pëlqejnë? Ato mësime funksionojnë edhe kur jetojmë në botë, si bota, kur kemi një marrëdhënie kurrëshkelle me botën, si ajo që përmend Jakobi, e prapë të jemi të krishterë të zellshëm. Krishterimi është më tepër se sa të jesh pjesë e një grupi. Apo të thuash, Jezusi është Zoti im, sepse ata thanë, ai që na çliroi nga Egjipti është Jahve. Ata e rrëfyen me bindje. Ata nuk thanë Zoti Ra. Ra është emri një zoti egjiptian. Ata nuk thanë, shikoni Ran që na nxori nga Egjipti. Ata thanë Jahve. Ata nuk thanë Baali. Ata nuk thanë Astra. Ata thanë Jahve. Pra ne themi se ai që çliroi është Jezusi. Por a është ky Jezus që qëndron i ulur në anën e djathtë të Perëndis, apo është një Jezus i rrem i krijuar prej nesh, i cili do të na jap atë që duam? Tani mund të jemi kokfort. Ndaj këshillës së Perëndis, sepse Jezusi ynë i rrem thotë se nuk ka problem. Tani mund të lakmojmë atë që Zoti na urdhëron qartësisht të mos e prekim, sepse Jezusi i mirëm thotë se nuk ka problem. Tani mund të mashtrojmë taksat, sepse Jezusi i mirëm e kupton. Ai do që unë të përparoj. Tani mund të ndahem nga gruaja ime pa ndonjë arsye të fortë, vetëm se më pëlqen kjo vajza e re që është e bukur dhe do të marr një modele të re, për shkak se Jezusi i mirëm do që unë të jem i lumtur. Po, ai do që unë të jem i lumtur, por jo në kurisë të mos bindes ndaj fjalës së tij. A e dini se ka më tepër se 500 urdhërime në dhjatën e re? A e dini se Pali tha, nuk ka rëndësi as rreth prerja dhe as parreth prerja, por zbatimi i urdhërime të Perëndis. Këtë thot Pali, ai njeri që ka zbulimin e hirit dhe që ne të gjithë mësojmë dhe predikojmë. Ai thot, zbatoni urdhërimet. Ka mbi 500 urdhërime që lidhen me sjelljen në dhjatën e re. Por ne mund të themi të krijojmë një Jezus që thot se mund të injorojmë gjysmën e tyre. Pra, kjo është idhujtari. Ne kemi krijuar një Jezus që do të na jap atë që duam. Dhe është forma më mashtruese e idhujtarisë në botë. Për shkak se personi i cili ka krijuar statujën e di se ajo statujë nuk mund të jetë krijuesi im i vërtet. Por personi që krijon Jezusin e rrem, idhullin e Jezusit të rrem, është në rregull. Sepse tani kam krijuar Jezusin tim të përsosur, ashtu siç e dua të jetë. Sepse nuk e shoh atë, nuk e dëgjoj atë me vesh të mi fizik, mund ta bëj si të dua dhe të jetoj si të dua. Tani jam një kurorshkelës. Dhe tani jam kthyer në armik të Perëndis. E di se këto fjalë janë të ashpra, por do t'ju lloj që ta përtypini me mendje dhe do të shihemi në mësimin e radhës. Ja ku kemi arritur tek mësimi 6. Është e vështirë ta besosh që arritëm kaq shpejt. Këtë mësim ja kam vënë titullin Vendi i fillimit. Tani çfarë kuptimi ka ky titull? Si evoloi Jahve i rrem në Izrael? Si evoloi një Jezus i rrem sot me ne në krishterim? Të dyja janë rezultatet e një gjendje shumë të ngjashme. Dhe ajo gjendje e ngjashme është kjo. Një zemër e ngurtësuar për shkak se mungon pendesa e vërtetë. Tani, mos u nervozoni. Dakord? E di se si është predikuar në të kaluarën për pendesën, në një formë shumë legaliste dhe që prodhonte skllavëri. Pendesa si afrohet me legalizmin, nuk afrohet fare me skllavërinë e mundshme, e qartë? Ne do të flasim për këtë gjë, në rregull? Pra në mënyrë që të bëjmë këtë, dua që të kthehemi tek Veprat kapitulli 20. Atëherë nëse mbani mend në mësimin e fundit, Veprat e Apostujve 20:27 e mbani mend që Pali tha, nëse dikush vuan vdekjen e përjetshme, nuk është faji im, për shkak se unë nuk u tërhoq, apo jo. E po shikoni Veprat 20:20. Ky është një varg krejt ndryshe, e qartë? Pali tha, si nuk u tërhoqa? Ja ku e keni përsëritur, të rreqja nga shpallja e të gjithë të vërtetës, apo jo? Si nuk u tërhoqa për të mos ju treguar ato që ishin të dobishme, por që ju shpalla juve dhe ju amësova botërisht? Është interesante që ai thot botërisht, nuk u tërhoqa botërisht. Kuptuat? Dhe në përshtëpi duke u dëshmuar judenjve dhe grekve pendim. Kjo nuk është, e kuptoni, nuk është vetëm për çifutët. Kjo është për të gjithë. Kjo nuk kupton domosdoshmërinë. Mendoni për fjalën domosdoshmërinë, në rregull? Dua që të mos harroni fjalën domosdoshmërinë, duke u dëshmuar judenjve dhe grekve pendim tek Perëndia dhe besim në Zotin ton Jezus Krisht. Tani më dëgjoni. E di se çfarë po thot Pali aty? Pendesa është e domosdoshme, është e detyrueshme, jo opcionale, për të pasur besim në Jezus Krishtin.
Tani duaj që të ndaloni dhe të mendoni pak për këtë gjë. Është e detyruar. Para disa vitesh po agjëroja. Dhe mbaj mend që ishte dita e parë fare agjërimit. Dhe isha në një vend të izoluar, i vetëm fare larg familjes. Dhe fryma e shenjtë më foli dhe më tha, Bir, duaj që të lexosh Markun kapitulli 1. Duhet të them e dëgjova siç e dëgjoi zërin tuaj tani. Dhe unë, shumë i gëzuar, hap Markun kapitulli 1 duke menduar, mirë, tani do të shoh diçka që nuk e kam parë më parë. E lexoj gjithë kapitullin 1 të Markut dhe fryma e shenjtë shumë butësisht më thot, nuk e kuptove, lexoj prap. Dhe unë i kthesha prap leximit. E lexoj prap, e lexoj prap. Çdo herë ai më thot, nuk e kuptove. Dhe unë i kthesha sërish, rreth 5 herë, kuptoni? Aty them Zot, çfarë po ndodh këtu? Apo jo. I thash, të lutem, jam i marr, nuk e shoh atë që ti do që unë të shoh, kuptoni? Dhe krejt papritur, pasi e lexoj 6 ose 7 herë, këto fjalë më bien në sy nga ajo faqe. Fillimi i Ungjillit të Jezus Krishtit. Dhe fjala fillimi më ra në sy. Ky është vendi fillimit, fillimi i Ungjillit. Për çfarë do të flas ai më pas? Më pas ai thot, ja unë përdërgoj për para fytyrës sa të lajmëtarin tim, që do të përgatis udhën tënde për para meje. Kush është ky lajmëtar? John Pakzori. Cili ishte mesajji John Pakzorit? Një pakzim pendese. Pakzim do thot zhytje plot, nuk do thot pendese pjeshme, do thot pendese plot. Apo më diqni? Mirë pra. Dhe krejt papritur fryma e shenjtë më thot, Bir, a e vurere se John Pakzori është në fillim të të katër ungjive? Dhe krejt papritur e kuptova se në dhjetën e vjetër nuk ka asnjë libër që quhet John Pakzori. Dhe arsyeja që ai më dha është që John Pakzori është fillimi. Mesazhi i tij është fillimi i Ungjillit, e qartë? Dhe më pas fryma e shenjtë. Jo, nuk kemi mbaruar ende. Më pas fryma e shenjtë më drejton në atë që thot Jezusi për John Pakzorin. E qartë? Shikojeni pak. Këto janë fjalët e Jezusit, sepse të gjithë profetët dhe ligji kanë profetizuar deri tek Gjoni. A e vini re se Jezusi nuk thot që të gjithë profetët dhe ligji kanë profetizuar deri tek unë, Jezus Krishti? A i thot, kanë profetizuar deri tek Gjoni. Pse? Sepse Gjoni është fillimi i Ungjillit. Me fjalë të tjera, nëse nuk flet për mesazhin e Gjonit për pagëzimin e pendesës, do thot se e lë jashtë fillimin e Ungjillit. Dhe krejt papritur mendova. Nuk më besohet. Në rregull pra, tani le të kthehemi tek historia jon me Justinin dhe Angelën, mirë? Çfarë duhet të bëjë Angela në mënyrë që të martohet me Justinin? Ajo duhet të thotë, unë do të marrë një vendim. Lam të mirë të gjithë të dashurit e më parshëm. Tony, Rich, Jim, Aaron, lam të mirë. Nuk do të kemë më marrëdhënie romantike me ju. Unë do t'ja kushtoj vetes time Justinit, apo jo? Ajo nuk e bëri këtë gjë. Ndaj ajo hynë në këtë beslidhje pa u penduar. Pendesa nuk kupton lam të mirë që duhet t'i japë gjithë të dashurve të dikurshëm. E kuptoni çfarë duhet të them? Dhe që ne të krijojmë një marrëdhënie beslidhje me Zotin ton Jezus Krisht, dhëndrin ton, ne duhet të marrim një vendim. Do të lë pas të gjithë të dashurit apo të dashurat që kanë pasur. E qartë? Apo më ndiqni? Për këtë arsye pendesa është e domosdoshme. Shikoni në atë video, Justini ishte xheloz apo jo? E dini çfarë? Edhe Perëndia është xheloz. Këtë thotë edhe Jakobi. A nuk e dini që fryma që qëndron në ju dëshiron deri në smirë? Ai nuk është xhelos për ne, por është për shkakun ton. A e kuptoni këtë gjë? Besnikëria juaj është ndarë mes jush dhe botës. E mbani mend çfarë tha Jakobi apo jo? Kjo është pendesa. Po të shikoni John Pakzorin, cilat janë fjalët e tij të parë në Bibël? Pendoni, sepse mbretëria e qejve është afër. A e dini se cilat janë fjalët e parë udhëzuese të Jezusit në Bibël? E dini cilat janë fjalët e para që dalin nga goja e Jezusit? Shikoni, pendoni. Këto janë fjalët e Jezusit, jo të John Pakzorit. Pendoni, sepse mbretëria e qejve është afër. A nuk është interesante që Jezusi tha pikërisht atë që tha dhe John Pakzori në udhëzimet e tij të para? Le të flasim për disa gjëra të tjera që tha Jezusi. Mateu 11:20. Kjo është mrekullueshme. Atëherë ai nisi të qortoi ato qytete ku ishte kryer pjesa më e madhe e veprave të fuqishme të tij, sepse nuk ishin penduar. Pra e shihni, nëse nuk pendohesh për mëkat, nuk mund të kthehesh tek Perëndia. E shihni? Mirë pra shikoni, le të vazhdojmë tek. Jezus i thot, kam ardhur të thëras atë që e di që është mëkatar dhe që ka nevojë të pendohet. Është e detyrueshme, e mbani mend? Domosdoshmëria e pendimit dhe besimit tek Jezusi. Shikojeni këtë. Jezusi i thot një grupi tjetër njerëzish. Këto janë fjalët e Jezusit. Po nëse ju nuk pendoheni, do të humbisni të gjithë në të njëjtën mënyrë. Po nuk u pendove për mëkat, nuk mund të kthehesh tek Perëndia. A keni të qartë?
Nuk marron këtu, po përsa i përket dishepujve? A i dërgon dishepujt, apo jo, në unë gjithë dhe i urdron të dalin, po cili ishte mesazhi tyre? Dhe kështu ata shkuan dhe u predikuan njerëzve që të pendoheshin. Të gjithë njerëzve, u predikonin njerëzve që të pendoheshin. E pat? Po përsa i përket pasanikut në ferë, dua të them, ju i dini se njerëzit e kuptojnë të vërtetën, kur nuk janë më brenda këti trupi, e qartë? Por ai tha, jo o atë Abraham, por nëse dikush nga të vdekur i do të shkonte tek ata, do të pendoheshin. A nuk është interesante që aty në ferë ai e kuptoj të vërtetën? Apo e shikoni, po përsa i përket kohës pas rinjalljes? A ndryshon mesazhi pas rinjalljes? Shikoni se çfarë thot Jezusi i dishepujve të tij, pak para se të ngjitej në qell. Ai tha, dhe të predikoj në emrin e tij pendimi dhe falje mëkateve në për të gjithë kombet, duke filluar nga Jeruzalemi. Kombet, të gjithë kombet. Nuk është një mesazh vetëm për judenjt, është për të gjithë ne. Cilat janë fjalët e para që dolën nga goja e Pietrit? Kur ata i thanë, çfarë të bëjmë që të shpëtohemi? Çfarë i thot ai atyre në udhëzimet e shpëtimit? Pietri thot, pendohuni, jo mundet, apo ide e mirë. Pendohuni dhe secili nga ju le të pagëzohet në emër të Jezus Krishtit për faljen e mëkateve. Po përsa i përket palit, pali ishte njeriu që kishte marrë zbulesën në hirit, apo jo? Shikoni çfarë thot pali. Por në fillim atyre në Damask, pastaj në Jeruzalem, në mbar krahinën e Judes dhe kombeve. Këtu përfshihen të gjithë. U a kam shpallur, jo mundet, jo ide mirë, u a kam shpallur të pendohen dhe të kthehen tek Perëndia, duke bërë vepra të denja pendimi. Ky është pali, njeriu që kishte marrë zbulesën dhe hirin. Si mund ta shpërfillim këtë? Si mund ta bëjmë? Po të shkojmë tek Perëndia Ati, a doni ta dëgjoni drejt për drejt nga Zoti Ati? Kjo ka ndodhur pas ringjalljes. Shikoni çfarë thot Zoti Ati. Perëndia pra, duke mos e vënë re kohën e padijes, tani urdhëron, nuk u sugjeron të gjithë njerëzit kudo, përfshirë në Colorado, Florida, California dhe në Kaliforni, që të pendohen nga mëkatet dhe të kthehen tek Ai. Tek Perëndia nuk mund të shkosh, po nuk u pendove për mëkatin. A e kuptoni këtë gjë? Po të shihni mësime themelore të Jezus Krishtit, e dini, hebrejt i quajnë mësime fillestare, fillimi, iknisja. A nuk është interesante që mësimi i parë themelor është pendimi nga vepra të vdekura? Prandaj, duke e lënë mësimin fillestar të Krishtit, le të kalojmë tek pasoja, pa hedhur përsëri themelin e pendimit nga vepra të vdekura të besimit të Perëndisë, sepse ne nuk mund të vendosim besimin tek Perëndia nëse nuk pendohemi për veprat e liga. Pra kjo është e vërteta. A jeni gati për të vërtetën? Dhe do ta shfaq edhe në ekran. Nuk ka besim të vërtet në Jezus Krishtin pa pendim nga mëkati me dashje. Çfarë është mëkati? Mosbindje ndaj Perëndisë. Dhe dëgjoni pak. Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse me dashje nuk heqim dorë nga pornografia. E qartë? Është si rasti Angelës që thotë, unë do të rrim me Tonin. E qartë? E kuptuat? Ajo nuk mund të martohet me Justinin, nëse ajo nuk e lëshon Tonin me dashje. Kjo nuk do shumen. Kjo është shumë e thjeshtë, qartë? Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse nuk pranojmë të heqim dorë nga marrëdhëniet intime me të dashurin apo të dashurën jashtë martese. Unë kam marrëdhënie me të dashurën time gjithkohës, por unë jam i martuar me të, e qartë? E ka emri Liza Bever, e qartë? Me qëra fjala edhe Perëndisi i pëlqen kjo gjë. Sa për shaka, me siguri asaj nuk do t'i pëlqej që e thash këtë, po shpresoj që mos ta shoh kur. Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse refuzojmë të largohemi nga homoseksualiteti. Si mund ta thoni, unë jam një krishterë dhe të mos ishni dorë nga homoseksualiteti? Kur e para Korintasve 6 thot, se kushdo që praktikon homoseksualitetin, nuk do të trashëgojë mbretërin. Është një lloj si Angela të thot, unë do të martohem patjetër me Justinin, por do të mbaj edhe Tonin. A fleti ose një njëri ytë një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesajit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. A e shikoni problemin që kemi përballë?
Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse refuzojmë të largohemi nga mashtrimi me anë të taksave. Po, unë do të vazhdoj të mashtroj me taksat, sepse qeveria nuk duhet marrë parat e mia, dhe nxirni shumë justifikime të ndryshme, por jepini Cezarit atë që është Cezarin. Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse përkrajmë perversitetin gjinor, për shkak se ai krijoi burr dhe grua, jo gjysmë e gjysmë. Biblia thot se Perëndia i krijoi burr e grua. Po ne i themi Perëndis, Perëndi ti nuk e di se çfarë pate që më bëre me këto pjesë burrore. Në fakt, unë duhet të jem femër. Ky është një gabim i madh. E shikon se si mendojmë se jemi të urtë, por në fakt krijojmë marrëzi? Apo e kuptoni? Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse refuzojmë të largohemi nga mosfalja. Ne nuk mund të bëhemi të krishterë nëse nuk pranojmë të largohemi nga thashethemet. Ka më shumë, ja cili është fakti, e thash edhe më parë, ka më shumë se 500 urdhra për sjellje në Dhjetën e Re. Ja se cila është e vërteta, nëse kapemi pas asaj që me urdhër duhet i largohemi, atëherë kemi krijuar një Jezus të rem. Po bëjmë i dhujtari. Tani po nisni ta kuptoni i dhujtarin pak më shumë, ne jemi të mashtruar dhe besimi ynë është vetëm imaginar. Nuk është besimi vërtet. Por nga ta mësojnë të interesuarit këtë, nëse ne si lajmitar të Krishtit nuk u a themi atyre. Ku do ta mësojnë ata? Mirë, por e dini se si bëhemi? Ne bëhemi si familja e Angelës që supozojnë se asaj do t'i vinë mend. Në mënyrë që të martohesh, duhet të arrosh të dashurit të dikurshëm. Dhe ne si antar të familjes nuk e themi kur. Dhe ajo martohet me Justin dhe pret që Tony dhe të gjithë të tjere të vazhdojnë marrëdhënien me të. Kuptoni? Çfarë i thot Angelës familja? Familja i thot, ej Angela, nëse do të martohesh, do të bësh beslidhjen e martesës. Duhet i thuash lam të mirë të dashurve të dikurshëm, e qartë? Ja thon asaj. Dhe ne jemi pjesë e familjes së Perëndisë. Jemi lajmitar të Jezus Krishtit. Si do ta kuptojnë këta njerëz, ata që nuk kanë një marrëdhënie me Perëndin, nëse ne nuk u themi asgjë? A e kuptoni? Dhe kjo është ajo që bëri Gjon Pakzori. Gjon Pakzori tha, hej, ju po i tremni njerëzit, naloni. Për shembull, ju ta grambledhës, mos merrni më shumë nga çu takon. E merrat apo jo? Ai u përmendi qartë gabimin që kishin. Ata e dinin më parë, njohuria e Perëndisë është në ta. Dhe kjo është arsyeja pse përmes qeverisë sonë ne vazhdojmë të afirmojmë disa gjëra, sepse po mundohemi që ta bllokojmë ndërgjegjen e njerëzve, që ndërgjegja e tyre të mos kundërshtojë më. Ju e dini që kjo bie ndesh me dëshirën e krijuesit tuaj. Ata duan që të gjithë ti duart trokasin. Ta bëjmë të pranueshme, ta bëjmë çështje të drejtave të njerëzit. E merrat. E kuptoni çfarë po bëjmë? Por mbase po humbasim ungjillin. Por ky është ungjilli. Dua të them, a e kuptoni se Gjon Pakzori humbi kokën për shkak se përmendi zgjedhjen seksuale të një njeriu? Ai tha, hej, ti po bën kurrëshkelje me gruan e vëllait tënd Filip. Kjo është e jashtëligjshme. Dhe ai e bëri publikisht. Ja tha këtë gjë publikisht. Dhe për këtë arsye ja prem kokën. Edhe neve mund na pritet koka për disa gjëra. Por a nuk do të ishte më mirë sikur kjo të ndodhte vetëm që disa njerëz të krijojnë një marrëdhënie të sinqertë, autentike me Jezus Krishtin, në vend që të kemi disa njerëz që krijojnë një Jezus të rrem dhe të gjithë të dëgjojnë Jezusin që t'ju thotë një ditë: "Largoni prej meje, nuk ju kam njohur kur." Më pas të na mbetet neve gjaku i tyre në duar sepse tani janë të ndarë përjetësisht nga Perëndia, për shkak se ne i mirëpritëm në familjen e Perëndisë kur Perëndia thotë: "As ju njoh fare." Dua të them, kjo është gjendja tani, e qartë? Atëherë, çfarë është pendesa? Le të flasim për të. Dëgjoni, së pari, pendesa në Dhjetën e Re është ndryshe nga pendesa në Dhjetën e Vjetër. Pendesa në Dhjetën e Vjetër është rroba, thes, hir, plurë me radhë. Ishte një formë jashtme që tregonte, ej Zot, kam ndryshuar me të vërtet. Falë Zotit, në Dhjetën e Re është e brendshme, po. Mirë, po të shihni fjalën pendes dhe pendim. Ato gjenden 58 herë. 24 herë në formën e një emri, ndërsa të tjerat në formën e një folje. Cili është përkufizimi fjalës metaneo apo meti? S'di ta lexoj, më vjen keq. Ju kërkoj ndjes gjithë ju ekspertëve të greqishtes, por fjalorin di ta lexoj, por ta shqiptoj nuk e kam mësuar ende. Përkufizimi më së shumti i pranuar për pendesën është ndryshimi i mendjes. Pra Angela thot, mirë pra, nuk do të shoqërohem më me Tonin, sepse do të krijoj një beslidhje me Justin. Pra ajo ka ndryshuar mendjen lidhur me marrëdhënien me Tonin. E kuptoni çfarë do të them? Por tani më lejoni ta them këtë gjë. Nëse do ta lëm thjesht si ndryshim të mendjes, do të humbasim forcën e këtij përkufizimi, e qartë? Enciklopedia biblike Baker i thotë, një ndryshim i vërtetë i mendjes, jo lidhur me planet, qëllimet apo bindjet individuale, por përkundrazi një ndryshim i të gjithë personalitetit nga kursi i veprimeve mëkatare ndaj Perëndisë. Më pëlqejnë fjalët ndryshimi të gjithë personalitetit.
Çfarë nuk kuptoj me këtë? Më lejoni të themi gjë. Unë mund të ndryshoj mendje, por të mos jem plotësisht i bindur. E kuptoni se çfarë duhet të them me këtë? Në rregull. Studiuesit me anë të këtyre fjalëve duan të thonë se ka më tepër se sa një ndryshim të intelektit. Nëse kaloni tek fjalori termave teologjik të leksemit, ata përshkruajnë këtë fjalë si një proces në të cilin individi orienton nga e para mendjen dhe vullnetin larg mëkatit dhe drejt Perëndisë. Me siguri pendesa përfshin mendjen, por gjithashtu përfshin edhe zemrën. Hyn deri tek vullneti, tek emocionet apo jo? Ajo depërton deri në thellësinë e zemrës sonë. Ne pësojmë ndryshim, jo vetëm të mendjes, por ndryshim të gjithë zemrës sonë. Jemi plotësisht të bindur deri në thellësi të qenies sonë, e qartë? Sepse nga zemra dalin mendimet e mbrapshta, vrasjet, shkeljet e kurorës, kurvëria, vjedhjet, dëshmitë e rreme, blasfemit. Këto janë gjërat që ndodhin njeriu, thot Jezusi, apo jo? Pra, nëse gjitha këto sjellje do të dilin nga mendja, atëherë kjo riparohet me ndryshimin e mendjes. Por ju e shihni qartë se nuk është vetëm ndryshimi i mendjes, por edhe i zemrës, i emocioneve, vullnetit, apo jo? Mirë pra, sjellja tani do të bëj një poim, mbase do të shqetësoj disa prej jush. Sjellja, qoftë spontane apo e zakonshme, buron nga thellësia e qenies sonë. E qartë? Nëse gjithçka që duhet për të pasur një pendesë të vërtetë është vetëm ndryshimi i intelektit tonë, Jezusi nuk do ta kishte thënë kur këtë që do të shihni këtu. Dhe ne nuk do e lexonim, sepse ashtu si mendon në zemër të ti, ashtu është ai. Apo jo? Mënyra si e perceptoj së brendshmi jetën përcakton veprimet dhe reagimet e mia. Dhe këto përcaktojnë kush jemi. Ju mund të pyesni çfarë? Veprimet e mia, reagimet e mia përcaktojnë se kush jam? E di, nuk është shumë e këndshme, por është e vërteta, sepse Jezusi tha, do t'i njihni nga frytet e tyre. Pra mënyra si veprojmë. Kjo është mënyra se si identifikojmë nëse një person është i krishterë i vërtet apo jo një krishterë i vërtet. Nga sjelljet e tij. Sepse ato burojnë nga zemra. Veprimet tona tregojnë se kush jemi. Pra ato veprime kanë dalë nga zemra. Prandaj pendesa është ndryshimi i zemrës, jo vetëm ndryshimi i intelektit. Apo më ndihni? Shumë mirë. Pra kjo është e vërtetë. E vërteta është se veprimet dhe jo qëllimet tona tregojnë se kush jemi. Dhe kjo tregon me të vërtetë fuqinë e Ungjillit. Se si Ungjilli mund të ndryshojë me të vërtetë një person. Gjithë dëshirat e tij, dëshirat më të fshehta. Kjo është fuqia e Ungjillit. Njerëzit në dhjetën e vjetër ishin të detyruar, njerëzit në dhjetën e re janë të lirë. Prandaj Jezusi thotë, në dhjetën e vjetër kur Roshkeli ishte kur shkoje me një grua tjetër, kurse në dhjetën e re mjafton që ta shohësh e ta dëshirosh dhe ke kryer kur Roshkelje. Pse? Është në fakt një kërkesë e fortë, por edhe nuk është një kërkesë e vërtetë. Por është fryti i zemrës së ndryshuar. Zemra e ndryshuar nuk e sheh gruan dhe dëshiron atë kur ka një beslidhje me një grua tjetër. E kuptoni ç'i dua të them? Pendimi ndodh kur e kuptojmë të vërtetën dhe bindemi plotësisht deri në thellësitë e zemrës. Se filozofia apo sjellja jon është në kundërshtim me kryesin ton. Ky zbulim i ndjerë me zemrën shkakton jo vetëm një ndryshim të pikpamjes, por edhe ndryshimin e sjelljes dhe bindjeve tona gjithashtu. Ajo që dëshirojmë dhe duam nëse është në kundërshtim me Perëndim, ne e pranojmë me bindje me gjithë shpirtin që ta ndryshojmë, të qëndrojmë larg dhe madje ta urrejmë. Dhe përfundimi, pendesa nuk është një gjë negative. Është një gjë pozitive, sepse është piknisja e një marrëdhënie intime me Perëndin. Dua të them, e duam me të vërtetë të jemi ata njerëz që luajnë kishash në mal, që krijojnë një Perëndi të rrem, apo duam të jemi Mojsiu në majtë malit që dëshiron të jetë afër Perëndis? Tani ta sjellim në dhjetën e re. A duam të jemi me të vërtetë njerëzit që shkojnë në konferenca dhe kisha, por që kur dalin jashtë e harrojnë se çfarë lloj personi janë, për shkak se nuk kanë marrëdhënie të ngushtë me Jezusin? Dhe kanë krijuar një Jezus të rrem, tani mund të kaloj për jetësinë në qellë, por gjithsesi të jetoj sipas dëshirës time, në kundërshtim me dëshirat e kryesit tim. Më lejoni të them diçka. Ky ungjill është aq i fuqishëm, saqë jo vetëm na çliron nga dënimi për mëkatit, por na çliron nga skllavëria e mëkatit. Në vazhdim do të flasim më tepër për këtë. Shihemi në mësimin e ardhshëm. Ja ku jemi tek mësimi 7. A ju besohet? Më pëlqen shumë të flas me ju. E di që vetëm unë po flas, por fytyrat tuaja janë të mrekullueshme. E shprehni qartë. Por titulli i këtij mësimi është Toleranca, e vërteta dhe dashuria. Dhe mbase ky do të jetë mësimi im i preferuar.
Po përsa i përket eliminimit të kryptonitit, këto tre fjalë janë fjalët që duhet të shqyrtojmë: toleranca, e vërteta dhe dashuria. Mirë. Atëherë në fillim fare, dua të shkoj tek kisha e Tiatirës. Në fakt jo tek kisha, por tek mesazhi i Jezusit për kishën e Tiatirës. Mirë, ju e dini se tek libri i zbulesës kemi 7 kisha të Azis. Dhe Jezusi u jep mesazhe atyre. Por, nëse këto mesazhe që ai tha, blenin vetëm për ato kisha historike, nuk do të ishin përfshirë kur në shkrim. Përse? Sepse vlejnë vetëm për to. Fakti që ato gjenden në shkrim do të thotë që janë një zbatim profetik, që do të thotë vlejnë edhe për nesot. Gjë e parë që duhet të vënë dukje është që Jezusi nuk po flet, nuk është për qytetin e Tiatirës, por me kishën e Tiatirës. Dhe tani shikoni, ai e hap, dhe më lejoni të them diçka. Do ta personalizoj dhe do të them se ai na drejtohet neve. Në rregull? A mund ta bëj këtë? E pra, do të flas për këtë në kohën e tashme, sepse ajo vlen për tani. Mirë, ai thot, unë i njoh veprat e tua. Pra ky është Jezusi që po flet. E qartë? Unë i njoh veprat e tua dhe dashurinë, qërbesën, besimin, durimin tënd, veprat e tua. Edhe të pastajmet, se janë më të shumta se të parat. Kaq dhe është e manitshme. Cila është ajo gjë që hiqet e para nga shërbimi kur shërbimi fillon zbrapsjen? Është dashuria e Perëndis. Po të shihni kishën e Efesit, ai ju thot, keni lënë dashurinë tuaj të parë apo jo? Jo kësaj kishe, jo kishës sonë. Ne jemi të fortë dhe me dashuri. Jo vetëm që jemi të fortë dhe me dashuri, por shërbesa jonë është e fortë, besimi ynë është i fortë, durimi dhe qëndresa tona. Në fakt, më lejoni të shkoj një hap më tutje. Ne kemi përmirësim të vazhdueshëm në të gjitha këto drejtime. Cili pastor nuk do që Jezusi të thotë këtë gjë për kishën e tij? Unë mendoj sa mirë. Ky është Jezusi. Ai thotë që po përmirësohemi çdo ditë. Pra është e qartë që kjo është një kishë mirë e fortë që rritet. Ata i shërbejnë komunitetit e duan komunitetin apo jo? Por tani shikoni se çfarë thotë në vijim. Duhet të sigurohemi se jemi në një mendje. Kjo nuk është një kishë mirëmbajtje. Kjo është kishë që rritet apo jo? Më pas lavdrimi i Jezusit kthehet papritmas në kritikë. Ai thotë, "Por kam disa gjëra kundër teje." Sepse ti e lejon gruan Jezabel, që e quan veten profetesh, të mësoj dhe ti mashtroj shërbëtorët e mi, të kurvërojnë dhe të hanë gjëra të flijuara idhujve. Së pari, se emri Jezabel? Sepse duhet ta kuptoni që këto kisha, kishte shumë qifut. A do t'ja vinte njëri emri fëmijës Jezabel, pasi të lexonte e para dhe e dytë mbretërve? E kuptoni? Pra, Unë nuk besoj se kjo është një grua historike me këtë emrin Jezabel. Ka edhe një arsye tjetër përse unë kam këtë bindje. Unë besoj se edhe përkthyesit e Biblës e besonin këtë gjë. Arsyeja është sepse ai thotë Jezabel. Atëherë marrim shembull djalin tim të madh Alekun, që gjithnjë bën shaka apo jo? Nëse them Aleku, ai është ai komediani. Nuk po them se emri i tij është komedian, por po them se është komedian i madh. Pra Jezusi po thot ajo Jezabela. Në fjalë të tjera ai po thot se tipi i saj ngjason me atë të Jezabelës, tek e para dhe e dytë mbretërve. Apo më ndihni? Atëherë le të flasim për Jezabelën e parë e dytë mbretërve. Nëse e kanë të njëjtin tip. E qartë? Pra Jezabela e parë e dytë mbretërve. Ajo ishte mbretëresha e idhujtarisë. Ajo e përhapte atë dhe ndikimi i saj ishte aq i fortë sa që gjithë Izraeli ishte shushatur. Vetëm një njeri e kundështonte atë dhe emri i tij ishte Elia, por edhe ai ambathi të shpëtonte jetën përballë saj. Por i bëri ball profetëve të saj, dhe ju e dini se kush ishin profetët e saj. Ishin profetët që i mbante ajo me rrok, ishin mediat e botës, ata ishin, a të vazhdojmë më tepër? Pra kur Elia përballet me kombin, thot, a do t'i shërbeni Perëndis? Deri kur do të lëkundeni midis dy mendimeve? Nëse Zoti është Perëndia, shkoni pas ti, por në qofë se për kundra si shbali, kini parasysh, bali është idhull. Qëfar me ndoni kur digjoni fjallin idhull? Më katë me dashje. Atër ndishni atë. Populli nuk thas një fjallë, pat? Pra Elia duhet të përballej me ta. Pra ne duhet të bëjmë këtë pyetje. Le të kthehemi te kisha e Tiatirës. A janë antarët e kësaj kishe që po rriten në dashuri, po rriten në shërbim dhe besim? Apo kryen ata imoralitet seksual? Dhe po hanë ushqime që i sakrifikojnë idhujve? Nuk e besoj këtë. Arsyeja pse nuk e besoj është sepse pali nuk e dënon ngrënien e ushqimit të sakrifikuar për idhujt. Nëse lexoni e Parë Korintasve 8, Romakëve 14, ai thotë: "Nëse bëhet me besim, apo jo?" Ja.
Pra përse duhet të dënoj Jezusi një gjë që pali e lejon në shkrime, ju dhe hequr nga fryma e Perëndis, apo jo? Po të shikoni, shumicën e komentarve, ato shprejnë se nuk besojnë se aty nxitej imoraliteti seksual dhe të tilla gjëra, por kishte i dhujtari të mëkatit me dashi. E qartë? Tani, ja se ku duhet të dalë. Asnjë nga këto nuk ka rëndësi. A dini se çfarë ka vërtet rëndësi? Fokus i kritikës së Jezusit këtu është veprimi, apo më mirë mos veprimi i kësaj kishe, ndaj mëkatit me dashje, apo i dhujtarisë. Sepse shikoni pa këtu, a i thotë, por kam disa gjëra kundër teje, sepse ti e lejon. E pra, kjo fjala e lejon, do të thotë se e lejoni e pranoni. Në rregull, ose e kundërta nuk e ndaloni, apo nuk e ndërprisni, ju nuk e parandaloni. Qartë? Pra, Jezusi nuk merret me korrigjimin e këtyre shkelcëve. Le ta zëm se mbase në kishën e Tiatirës ishte një grua e vërtet që kishte ndikim dhe kishte disa përkras. Ai nuk merret me atë dhe shkelcit e saj. Ai po merret me mosveprimin e kishës. Ju po e toleroni këtë. Ju nuk po i tërishni vëmendjen. E qartë? Sepse shikoni se çfarë thot Jezusi, i dhash kohë që të pendohet për kurvërinë e saj, por ai nuk u pendua. Pra është e qartë që ka patur edhe para lajmërimet e mëparshme, por ata nuk i kishin dëgjuar. Por tani i përballet me kishën që kishte toleruar atë, apo jo? Atëherë, me siguri kësaj kishe i pëlqejnë mësime nxitëse lartësuese. Nuk duan mësime për ndreshje apo para lajmërim. Apo më ndihni? Pra, është një gjë e tillë, nëse je në një ndërtesë ku bie zjarri. Çfarë do të bësh po ti jesh në një ndërtesë ku bie zjarri dhe njerëzit janë duke fjetur ndërkohë? Zgjohuni, dilni jashtë. O Zoti i madh, nxirrini nga ndërtesa, apo jo? Mirë. E dini që Juda, apostulli Jud, ishte në një situatë të tillë? Juda tha: "Të dashur, pasi vë çdo kujdes, t'ju shkruaj për shërbesën e përbashkët." Ai donte të përmendte gjërat pozitive të shpëtimit. Pata nevojt ju shkruaj juve dhe të bëj thirje të luftoni për besimin që u që transmituar shenjtorve një herë për gjithmonë, sepse hynë fshehurazi disa njerëz ishin shënuar që moti për këtë dënim, dhe pabes që kthejnë hirin e Perëndisë sonë në shturje dhe mohojnë të vetmin Zotri Perëndit, të Zotin ton Jezus Krisht. Pra dhema, kjo është situata. Juda donte të shkruante për qellin, donte të shkruante për të qenit lajmitar Jezusit, për bekimin e mrekullueshëm të urtësisë që vjen kur ndjek Jezusin, për fuqinë shëruese të Perëndisë, por thot nuk munda. Dhe është më rëndësishme që t'ju paralajmëroj për njerëzit që kanë kthyer hirin e Perëndisë në licencë moraliteti. Sepse kishte njerëz që predikonin një hir lejues dhe jo një hir fuqizues. E njëjta gjë po ndodhte në Tiatirë, dhe Juda thot: "Hey, duhet të jem një baba i vërtet dhe t'ju paralajmëroj për këtë gjë." Dhe më lejoni t'ju them se e kuptoj dilemën e ti. E kuptoj shqetësimin e ti. E dini, ka pasur raste kur ka menduar, do të shkruaj një libër për diçka pozitive dhe lartësuese, dhe inkurajuese. Sepse kush nuk e do inkurajimin, dhe inkurajimi është pjesë e ungjillit, mos më keq kuptoni, mirë? Nxitja, ndërtimi, ngushëllimi, apo jo? Të gjithë ne kemi nevojë për nxitje, asnjëri nuk kurjeshtohet, apo jo? Por nuk mund të predikosh të gjithë këshillën e Perëndisë vetëm duke nxitur. Dhe ne si kish nuk po vepronim ndryshe. Nuk po silleshim ndryshe nga Tiatira, dhe fryma e shenjtë më tregoi jemi futur në rrjedhën e Tiatirës. Besimi ynë po shtohet, dashuria ynë po rritet, shërbimi ynë po shtohet, por nuk po përballemi me atë që i përfshin njerëzit në situata të idhujtarisë me një Jezus të rem. A e kuptoni këtë gjë? Ka një fjalë të urtë. Një fjalë e urtë e vjetër latine thotë: heshtja miraton. Ai duhet të kishte folur kur pati rastin. Kur bëhet fjalë për drejtuesin, më lejoni të themi gjë. Heshtja thot diçka. Ajo thot: "Ajo që ti po bën është në rregull. Vazhdo bëje." Jezusi thot me qartësi se ata që besojnë mësimet e saj të rreme do të vuajnë shumë nëse nuk pendohen. Dua të them, është një gjë serioze sepse ai nuk po i drejtohet qytetit të Tiatirës, po flet me kishën. Tani pyetja që duhet të bëjmë është, çfarë fshihet pas gjithë kësaj tolerance? Pse kjo kishë? Pse këta njerëz të cilëve ju do u shkruan, pse po e tolerojnë këtë? Pse nuk përballen me të? Për fajt të kuptimit të gabuar në lidhje me dashurinë e vërtetë. Ky është shkaku për këtë. Po të shihni Efesianëve kapitulli 4, aty thuhet qartë. E keni në Bibël.
A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Pali thot që të mos jemi më foshnja, të hedhur andej këtej dhe të çuar aty këtu nga çdo era doktrinës, nëpërmjet mashtrimit të njerëzve dhe dinakrisë të tyre që me dredhi të çojnë në gabim. Më lejoni t'i themi gjë. Mësimet e rreme ngjajnë aq shumë me të vërtetën, por kanë dinakri. Por shikoni me kujdes se çfarë thot Pali këtu. Ky është kundërvështrimi. Duke thënë të vërtetën me dashuri, të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti. Atëherë, mësimet e rreme mund të ngatrohen lehtë me të vërtetën. Cila është forca që e lufton këtë gjë? Është të flasësh jo vetëm të vërtetën, por ta thuash të vërtetën me dashuri. Nëse thua të vërtetën, përfundon në legalizëm. Por nëse flet vetëm me dashuri, do të përfundosh në çmenduri. Po kur e thua të vërtetën me dashuri, do të kesh mbrojtjen e duhur që na mban. Pra Pali për këtë arsye i thot kishës në Korint, më duket se sa më shumë ju dua, aq më shumë nuk më doni. Sepse korintasit nuk donin të dëgjonin kritika, nuk ju pëlqenin. Ata donin të dëgjonin fjalë nxitëse, vetëm fjalë nxitëse. Le të jemi të sinqertë, mirë, do ta lexoj drejt e nga shkrimet e mia. Ne duhet të frenohemi për të mos thënë disa të vërteta shpirtërore, për shkak se mendohet se ato nuk i përkasin asaj dashurie që dëshirojmë aq fort. Të vërtetat që ne shmangim bëjnë që njerëzit të mos mbeten në gjendjen që janë, por të bëjnë një ndryshim të stilit të jetës. Ne shohim thirrjen për pendim për burrat dhe gratë si një mungesë dëmshurie, butësie, mirësie dhe dashurie. Por mendoni këtë video që ka përgatitur skuadra jonë. Ej, vla, shiko pak. Një labradudo. Qfar? Po, ati poshtë. Oh, më pëlqenë racat e mira. Të mirë janë? Po, gjusë më labra, gjusë më mudull. Prit, qfar? E pa besuash më mudull? Jo, kjo s'ka kuptim fare? Jo, shumë kuptim. Një mudull. Mos është devje koni dhe i? Besoj se po. Qfar kërkona i këtu lartë? Me siguri po shion panoramën. Prit, asë është i verbrej? Duhet të parlajmërojmë. Ej, ej, Devin! O, vla! Shë që e të bë? Së mund të komandosht i Devin qëfar të bëj? Pse? Je gji i verber. Jo. Atëherë ti nuk e di se qëfar për përjeton Devi. Se kupton do të atë më plak. Lëre aty, së është për bukuri. Po shikoj se rëshkiti. Amon, mirë. Ti do ta kritikosh që rëshkiti? Të gjithë rëshkasi një herë, her pas herë. Se është problemi se rëshkiti, po nuk duaj që të bjerë në shkëmbi. Jo, mirë, digjo. Ajo që mendoj se duhet të bësh tani është ta duash. Dhe të mos i vësh në duke atë që ai po bën. Ka shumë lidhje me çdo gjë, dëgjon. Shiko. Po ti vësh në duke dobësitë e tij. Ai s'do të ndiej dashurinë, s'do të ndiejë pranë. Po mendojm që ai mos bjerë në shkëmbi. Ai s'po ndalon fare. Ej, Dej. Jo, nuk mund ta mos fol. Nëse flet kundër njerëzve të verbër, shumë të tjerë do të ndikosen me ty. Shumë njerëz nuk do të pëlqejnë. Gjithashtu. Po sikur ai të mos na ketë më qejf. Ai ke menduar këtë gjë? David do të vdes. Duhet të them. Jo. Dej. Ka njeri aty? Po. Hey Dave, si po kalon? Mirë. Jam çoku i shkollës. Charlie. Hey, ç'kemi Charlie? Po shoh se këtë do ta bëjmë për të mirën e David. Mbas mund të më ndihmosh pak? Më duket se tani kam humbur rrugën. Mund të më thuash nëse jam në rrugën e dur? Mbas e kam humbur rrugën. Ke të drejtë. Duhet ta inkurajojmë pak. Po. Hey, mirë Dave. Dave, e di, je në rregull plak. E di, më bëhet qefi që pas ke dalë ke plako. Jam krenar për ty që po shëtit dhe ti këti. Faleminderit, mik. Tha se jam në rrugën e duhur. Ka për ta kuptuar vetë. Duhet ta duam pavarësisht problemin. Po, je në rregull, mik.
Dave, çfarë po bën? Çfarë? Po bie? Dave, Dave, Dave. Mirë, besoj se kjo ishte e qartë. Le të flasim se cili është zbatimi i kësaj sot. Mirë, e pra. Këtu kemi Davin, është i verbër. Dhe po shkon drejt shkëmbit. Vdekje së sigurt. Dhe vetmja gjë që i intereson Charlie-t është të sigurohet që hapat e tij të fundit janë të rehatshme. E dini kur ne, kur jemi në kishë dhe na intereson të themi vetëm fjalë pozitive dhe nxitse? Hey, duam që kjo të jetë dita më e mirë e jetës suaj. Hey, duam që ta shijoni jetën. Dhe vetëm kaq themi. Puna është se shumë njerëz po i lëm të shkojnë drejt gërminës dhe ne po ua bëjmë jetën pak më të rehatshme. Dhe dini, në thelb, ne nuk i duam me të vërtetë këta njerëz. Dhe ajo që është më e trisht, që kur arrim të i duam njerëzit, kjo lexohet si një gjë urryer apo fanatizëm. Kur në të vërtetë ne po mundohemi të shpëtojmë nga vdekja e sigurt. Dua të them, arsyeja që nuk veprojmë kështu është sepse sipas nesh jetë gjatësia 70 apo 80 vite. Ky është këndvështrimi ynë. Shumë të krishterë në Perëndim llogarisin jetën për 70 apo 80 vite. Është si te ky shembull. Nëse shkoj në një koktej dasme, dasma mbaron, aty ka një tavolinë të mbushur me ëmëlsira. Nëse kam jetë vetëm një ditë, çfarë do të bëj? Do të haj çdo ëmëlsirë që ndodhet mbi tavolinë apo jo? Por nëse kam 6 muaj jetë, do të haj një ose asnjë nga ëmëlsirat. Pse? Sepse nuk dua që të nesërmen të kem dhime stomaku. Nuk dua të shtoj 5 kile në javë. Dhe nuk dua që në vazhdim shëndeti im të dëmtohet, apo jo? Pra, njerëzit do të më përndjekin. Do të thonë, pa pra Bevir, shijoj jetën. Jo s'është të shijosh jetën, është të shijosh ditën. Dhe kjo është ajo që bëjmë edhe ne. Ne argumentojmë, ne themi, hej, ti nuk e di se çfarë po përjeton ai. Ti nuk e di të kaluarën e tij. Prisni pak. Do të lëm pa u thënë njerëzve të vërtetën? Që të mos na shohin si fanatik apo të urryer? A e shikoni, a e kuptoni. Ka një ferr të vërtet. Ka një ferr të vërtet. Jezus i flet për të, Pali flet për të, Gjoni flet për të. E pra shikoni këto vargje. Gjoni thot, dhe do të mundohen ditë e natë në jetë e jetëve. E kuptoni, shikojni këtë tek Mateu, Jezus i thot, dhe ata do të shkojnë në mundim të përjetëshëm. Dhe ky është një ndëshkim që nuk përfundon kurrën e kurrës së kurrës. E përjetëshme do të thot në përjetësi. Ata do të ndëshkohen me shkatërim të përjetshëm lart nga fytyra e Zotit dhe nga lavdia e forcës së Tij. Ky është dënimi i vërtet i ferrit, mungesa e gjithë dritës, mungesa e pranisë së Zotit. Perëndia nuk e krijoi ferrin për njeriu. Ai e krijoi për diallin dhe ëngjëjt e tij. Dhe dialli mashtroi Adamin. Jezusi erdhi na shpëtoi. Dhe tani ne duam që të gjithë jenë të lumtur dhe ta shijojnë këtë jetë 70 apo 80 vite, kur Jakobi thotë se kjo jetë është një avull, krahasuar me përjetësinë. Kjo është një zero krahasuar me përjetësinë. Dhe ja si qëndron puna. Çfarë është dashuria e vërtetë? Çfarë është ajo? E pare Gjonit 4:8 thot, Perëndia është dashuri. Pa dëgjojni, Perëndia është dashuri. Jo ai ka dashuri, ai është dashuri, është thelbi i dashurisë. Po ne të krijuarit, a duhet i themi krijuesit se si është? A e kufizojmë ne atë? Jo, ne lejojmë atë të përkufizoj dashurinë. E sakt? Po lutesha, dhe po shëtitja në brekdet, një brekdet shumë i bukur. Dhe ishte herët në mëngjes dhe fryma e shenjtë më tha, ai tha bir, kisha është fokusuar tek aspektet anësore të dashurisë dhe jo tek thelbi i dashurisë. Më lejoni t'ju shpjegoj ashtu siç më tha edhe mua në breg të detit. Ta zëm se kam një fëmijë të vogël dhe dua t'i mësoj një fëmijë ndryshimin nëpërmjet një burri dhe një gruaje. E shoh atë fëmijë dhe i them, burri ka dy sy, burri ka një hund, burri ka dy vesh, burri ka flok, burri ka dy duar, burri ka dy krah, burri ka dy këmbë. E dini se çfarë mund të bëj fëmia? Të shoh një grua dhe të thotë, ja ku është një burr. Pse? Sepse nuk i kam dhënë pika dalluese nëpërmjet burrit dhe gruas. Faktin që një grua ka gjoks dhe një sistem riprodhues që ndryshon nga i burrit, apo jo? Nuk i kam përkufizuar dallimet nëpërmjet një burri dhe një gruaje, apo jo? Apo jo. Perëndia thotë, ju flisni për gjërat anësore. Dashuria është e mirë, edhe bota ka dashuri të mirë. Dashuria është e duruar. E po edhe në botë ka njerëz të duruar që ne i pëlqejmë. Apo më ndihni? Ata marr listën me radhë. Po ja ku qëndron veçoria dalluese nëpërmjet dashurisë së botës dhe dashurisë së Perëndisë. E pare Gjonit 5:3.
sepse kjo është. Shikoni pak, kjo është dashuria Perëndis. E qartë? Pra nuk thot që dashuria është e mirë, dashuria është e duruar. Kjo është dashuria Perëndis, që ne të mbajmë urdhërimet e ti. Në rregull? Nëse këtë e humbët, shikoni e 2 Gjonit kapitulli 6, dhe kjo është dashuria, që të ecim si pas urdhërimeve të ti. Nëse as kjo nuk mjafton, do të lë Jezusin të sjaroj, dakord? Shikoni se çfarë thot Jezusi, a i thot, kush, këto janë fjalet që gjenden në Bibel, të thëna nga goja e Jezusit, kush ka urdhërimet e mija, jo sugjerimet e mija, dhe imban, është ai që më do. Pra, ne jemi të fokusuar tek pikat ansore, dhe jo dallimi i vërtet midis dashurisë së Perëndis dhe dashurisë që gjendet në këtë botë. Pra nëse jam i mirë, i duruar, i butë, jo xhelos, jo i paedukat, jo krenar, jo mendje madh, jo nevrik, jo që dua të dalë imja, por shoh pornografi rregullisht, bëj thashë theme rregullisht, jetoj në mëkat me dashje për të cilin jam në djeni, a është dashuri kjo? Jo. Por dashuria e vërtet është mirësi, durim, të mos jesh i pasjellshëm, por duke bërë këtë gjë ne zbatojmë urdhërimet e Jezusit. Pra me fjalë të tjera, unë mund të zbatoj, ja ta shohim edhe në këtë kënd vështrim, unë mund të mbaj të gjithë urdhërimet e Jezusit, por jam i pasjellshëm me njerëzit, pra nuk po i zbatoj me të vërtetë urdhërimet e Jezusit. Nuk jam i duruar me njerëzit. As kjo nuk është dashuri. Dashuri është një paketë e tërë. Nuk mund të marrësh organet riprodhuese të burrit dhe të gruas dhe të thuash ja ku është burri. Është një paketë e plot. Kur eci me të vërtet në dashurinë e Perëndis, unë jam i dëruar. Nuk jam krenar, nuk jam mendjemadh, nuk jam arrogant, nuk jam hund përpjet. Besoj më të mirën për çdo person, por zbatoj urdhërimet e tij. Pra, kjo është arsyeja pse Pali i thot Timoteut. Dhe këto janë disa nga fjalët më të fundit që shkroi Pali sa ishte gjallë. Prediko fjalën, ngul këmbë, me kohë e pa kohë, të jesh kurdoherë gati dhe në pritje. Nuk ishte kohë e durë, ndaj Charlie nuk e la shokun e ti, ta pengon të Davin që po binde nga shkëmbi, a i nuk donde konfliktin. Qofte leverdishme apo jo leverdishme, qofte mirë pritur apo jo mirë pritur. Ti si predikues i fjalës, duhet ju tregosh njerëzve se ku gabojnë në jetën e tyre. Këto janë disa nga fjalët e fundit që Pali i shkroi një lajmëtari të ri me emrin Timote. Dashuria vërtet ka gjithnjë të bashkangjitur të vërtetën. Dashuria pa të vërtetën e fjalës së Perëndis nuk është aspak dashuri, është një falsitet. Dhe sot në botën tonë, në shoqërinë tonë, ne po i largohemi aspektit të së vërtetës dhe kemi një dashuri të rreme që nuk është aspak dashuria e Perëndis. Dhe vetëm ky këtu mjafton si motivim për të krijuar një Jezus të rrem. Ja ku arritëm tek mësimi fundit. Nuk më besohet, sa shpejt që i kaluam, apo jo? Argëtohesh kur flet me ju. Ishte kënaqësi e vërtet për mua. Fytyra tuaja rezatojnë. Jemi tek mësimi 8 dhe gjëja e parë që dua të shqyrtojmë është cilat janë tre skenaret e ndryshme kur bëhet fjalë për besimtarët që mëkatojnë. Dhe dua t'ja shpjegoj qartë. Skenari numër 1 është kur ka besimtar në thonjza që anashkalojnë mëkatin për shkak të zemrës së tyre të ngurtësuar. E qartë? Ata janë të imunizuar ndaj realitetit të dhimbjes që po i shkaktojnë zemrës së Jezus Krishtit. Mbaj mend një shërbenjës të madh të Ungjillit që më pa dhe më tha që një ditë pothuajse e kishte dëgjuar Zotin të vajtonte brenda tij dhe Zoti i tha: "Pse duan njerëzit e mi të argëtohen me ato gjëra për të cilat mua më ngulën gozhdat në duar? Sa të rroj nuk do të haroj kurrë." Por gjithsesi, këta janë të imunizuar ndaj dhimbjes që i shkaktojnë zemrës së Perëndis. Perëndia flet për këta njerëz të cilët janë populli i tij, që anashkalojnë mëkatin. Dhe Jeremia 8:12 thot, a u vinte turp vallë kur kryenin veprimet të nëveritshme? Jo, nuk ishin turp as pak dhe nuk dinin ç'është të skuqesh. Kategoria e dytë e të krishterëve, dhe them të krishterëve në thonjza sepse unë nuk jam gjykatësi, Perëndia është gjykatësi, e qartë? Por këta njerëz janë njerëz që rrëfejnë krishterimin. Këta njerëz besojnë gënjeshtrin
se të gjithë ne kemi një natyrë mëkatare të lindur dhe gjaku Jezusit është aq i fuqishëm sa të na çliroj vetëm nga ndëshkimi i mëkatit, por jo aq i fuqishëm sa të na çliroj nga skllavëria e mëkatit. Pra ata kanë pranuar një hir që vetëm mbulon, por një hir që nuk fuqizon. Mos më keq kuptoni, hiri mbulon. Ai fal, është i mrekullueshëm. Por hiri edhe na fuqizon të bëjmë një jetë që e përfaqëson Jezusin, qartë? Mirë pra. Pali u a thot këtë gjë këtyre njerëzve. Ç'të themi pra? Pa të mbetemi në mëkat që të shtohet hiri, kur mos qoftë, me pikë çuditse. Ne që jemi të vdekur ndaj mëkatit, si do të jetojmë ende në të? Pra, 1 dhe 2, të dy këto skenare të para që kam identifikuar janë kryptonit. Ky është kryptoniti, mëkati i njohur që praktikohet. Po përsa i përket kësaj kategorie të tretë, ata që mundohen të çlirojnë nga mëkati, e kuptoni? Duan të shpëtojnë, por i ka kapur fort ata. Nuk e kanë zbuluar ende nga fjala e Perëndisë si të ushtrojnë besimin e tyre në mënyrë që të çlirojnë nga mëkati. Kur mëkatojmë, zemra ju dhëm sepse e duan Perëndin. Ata pendohen me të vërtetë, por më pas bien sërish në mëkat. Fatkeqësisht, një nga gjërat që i lidh ata pas mëkatit është faji dhe dënimi për veprimet e tyre. Turpi për mëkatin e tyre i mban në atë mëkat. Nëse jeni në këtë gjendje, dua t'ju them, dua që të më dëgjoni këto fjalë të Jezusit. Jezusi tha, nëse yt vlla mëkaton kundër teje, qortoje. Dhe nëse pendohet, fale. Edhe sikur të mëkatonte 7 herë në ditë kundër teje dhe 7 herë në ditë kthehet tek ti duke thënë pendohem, fale. Mirë, pse po e them këtë? Sepse Bibla na urdhëron që të falim ashtu siç Perëndia na ka falur ne. Pra Jezusi nuk do të na thoshte kurrë që të falim në mënyrë të përsëritur. Nëse Perëndia nuk do të na falte në mënyrë të vazhdueshme. Në rregull? E pra, kjo është e bukura. Mos guxoni ta lejoni turpin, sepse më lejoni t'ju them se çfarë kanë vërë të bëjnë njerëzit. Nëse bie në mëkat, ata e ndërshkojnë veten, e qartë? E kuptoni se çfarë duhet të them? E pra, nuk meritoj të shërohem, nuk meritoj të jem pjesë e këtij grupi njerëzish, nuk e meritoj këtë, e keni parasysh? Pra, ata e ndërshkojnë veten, bëjnë vetë ndërshkim. E dini se çfarë shkakton ai? Ai largon plotësisht fuqinë e gjakut të Jezusit. Kur gjaku i Jezusit na fal, dhe nëse ne nuk e ndërshkojmë veten, gjaku i Jezusit na jep falje të plotë. Është ky skenari i tretë që dua të trajtoj në këtë mësimin e fundit. Mirë? Dhe për ta bërë këtë do të zbuloj diçka nga vetja ime, do të ndaj një histori me ju timen. Kur isha 11 vjeç u fiksova pas pornografisë. Disa nga shokët e mi më treguan disa revista. Fillova të shija, të shija, dhe kjo më çoi ju e dini se çfarë. Me masturbim të vazhdueshëm, pornografi, sjellje të tmerrshme e të turpshme. Mbaj mend në gjimnaz që rria e shikoja femra që i zhvisha me sy dhe krijoja fantazisë seksuale të papërmbajtura dhe imagjinoni që isha në gjimnaz. Pra, kur shpëtova në 1979 me vllazërinë e universitetit, unë, e dini, pijen e flaka tutje, shaja me i fjallor rrugët të pisët, nuk e bëra më. Por kjo varësi ndaj pornografisë dhe kjo lakmi seksuale nuk ishte zhdukur. Mbaj mend që kur u martova me Lizën në 1982, mendova, u martova me vajzën më të bukur në mbar botën, dhe ende atë gjë mendoj, por nuk u bë më mirë. Më pas, në 1983, hyra në shërbim dhe sa vinte e bëjmë më keq. Në 1984, një nga detyrat e mia në kish ishte të prisja një predikues të njohur në mbar botën që quaj Lester Samuel. A ishte i njohur në të gjithë botën, kishte patur një shërbim të fuqishëm nazi në Shtetet e Bashkuara në të gjithë botën, por njëjë në veçanti për shërimin e ti qlirues. Dhe mbaj mend që ishim të dy vetëm në furgon, dhe bëjt fjalë për vjeshtën e vitit 1984 dhe unë ju hapa dhe ai më qortoj si baba. Dëgjova çdo fjalë që më tha dhe i thash, vlla Samro, të lutem lutu që unë të shpëtoj nga kjo gjë. Dhe ai vuri dorën në kokë, dhe aty në furgon bëri një lutje shumë të fortë, por a dini se çfarë ndodhi? Asgjë. E po duhet të gjeje një njeri me një dhunti më të fortë se në jetën e ti. Jo. Në atë kohë nuk mund të gjeje një njeri më të fortë se Lester Samuel. Pra, mbaj mend, ishte vjeshta e vitit 1984. Në 2 maj 1985, një njeri më kishte dhënë apartamentin e ti për të agjëruar dhe për të lutur. Dhe në ditën e 4 të agjërimit, në 6 maj 1985, unë u çlirova plotësisht nga pornografia dhe nga kjo frym me dëshira seksuale. Ky ishte një çlirim i plot, dhe mendova,
Tani jam i lirë. Dhe mbaj mend që pasi eca në këtë liri për disa vite, nisa të përshtjelloja dhe thash, Perëndi, përse nuk u qlirova kur Lester Samrall u lut për mua? Unë e përula veten, unë tregova të vërtetën dhe i thash atij, dhe Zoti filloi të më tregonte ecurinë time në lutje. Në vitin 1982, 83, 84, lutja ime, në fakt unë lutesha të paktën 1 orë gjysmë çdo ditë. Ngrihesha në 4:45 në mëngjes, dilja jashtë, sepse gjithnjë dilja jashtë për të lutur. Lutesha deri në 6:30 ose 7 dhe pastaj hyja brenda. Dhe në lutjen time thoja: Zot, më përdor mua të çliroj njerëzit, më përdor të shëroj njerëzit, më përdor të çoj njerëzit në shpëtim. Zot, më lër të drejtoj qytetet tek Jezusi. Dhe lutesha me një pasion të madh. Kuptoni? E po aty nga fundi i vjeshtës së 1984-s, unë po bëja këtë lutje një mëngjes. Po lutesha me pasion dhe krejt papritur, në mes të kësaj lutje fryma e shenjtë më flet dhe thotë: Ti mund t'i çosh njerëzit tek Jezusi, mund t'i shërosh njerëzit, mund t'i çlirosh ata, mund të drejtosh turma njerëzish dhe të përfundosh gjithsesi në ferr. Dhe unë pyeta, çfarë? Më pas fryma e shenjtë më tha: Ai tha, Juda e la gjithçka që kishte për të më ndjekur mua. Juda shëronte të sëmurët, Juda i çlironte njerëzit, Juda predikonte për pendes, Juda është në ferr. Nisa të dridhesha. Nuk po lukundesha, po tundesha me dridhje dhe po dridhesha i tëri. Dhe mbaj mend që thash: Mirë, të besoj. Çfarë duhet të bëj? Për çfarë duhet të lutem? Dhe ai më tha që të më njohësh nga afër. Dhe aty e kuptova atë ditë se kjo ishte kërkesa me pasion e Mojsiut. Kjo ishte rruga me pasion e Palit dhe Davidit, e gjithë atyre njerëzve në Bibël që e përfunduan mirë. Kjo ishte ajo që kërkonin para së gjithash, të njihnin atë nga afër. Apo jo? Dhe Pali e shpre në këtë mënyrë, a i thot, po me të vërtet i konsideroj të gjitha se janë dëmë për madhështin e njohjes së Krishtit Jezus Zotit tim. Do t'ju a lexoj edhe njëherë. Po me të vërtet i konsideroj të gjitha se janë dëmë për madhështin e njohjes së Krishtit Jezus Zotit tim, për shkaktet e cilit i humba të gjitha këto dhe i konsideroj se janë pleh që unë të fitoj Krishtin. E shikoni, unë isha kërkuar shërbimin dhe jo të shija Jezusin ngushtësisht. E kuptoni? E pra, fryma e shenjtë më tregoi. Ai tha, ti, kur ti i tregove të vërtetën Lester Samrallit, ti kishe frikë se ky mëkat do të pengonte të kryesh shërbimin për të cilin të kam thirrur. Ai më tha, por në 6 maj, kur ti bëra agjërim, zemra jote vonte për shkak se kishte lënduar zemrën time. Tani, do t'ju lexoj një gjë që Pali ja shkruan kishës së Korintit. Kjo nuk është për jo besimtarët, kjo është për kishën. Tek e 2 Korintasve 7, a i thot, tani po gëzohem, jo sepse u trishtuat, por sepse u trishtuat për pendim, sepse u trishtuat si pas Perëndis, që të mos ju bëhet juve ndonjë dëm nga ne, sepse trishtimi si pas Perëndis sjell pendim për shpëtim, për të cilin njeriu nuk i vjen keq, por trishtimi i botës sjell vdekje. Pra kemi dy trishtime, një është i perëndishëm, sjell shpëtim, dhe tjetri është si trishtimi botës që sjell vdekjen më pas. Apo jo? Atëherë, po të shihni fjalën shpëtim, është si, nuk e shpjegon të gjithë tablon. Fjala shpëtim në greqisht është fjala sotirea. Do të thotë siguri, çlirim, mbrojtje nga rreziku apo shkatrimi. Më lejoni që të izoloj një përkufizim të çlirimit. Tani le të kthehemi tek e 2 Korintasve dhe ta zvendësojmë aty, sepse trishtimi sipas Perëndis sjell pendim për shpëtim. Mos harroni, shpëtimi në sotera do të thotë çlirim, sjell çlirim për të cilin njeriu nuk i vjen keq, por trishtimi i botës sjell vdekje. Pra kemi dy trishtime, apo jo, trishtimi i perëndishëm, trishtimi i botës. Njëri të jep çlirimin, tjetri të çon në vdekje. Ku qëndron ndryshimi? Sepse të dy trishtimet thonë: Ka mëkatuar. Duhet të mbani mend që Balami tha ka mëkatuar. Sauli tha ka mëkatuar, Juda tha ka mëkatuar. Kuptuat? Dy trishtime, njëri sjell çlirim, tjetri vazhdon të prodhoj vdekje. Cili është ndryshimi midis të dyve? Ndryshimin mund ta shihni në jetën e dy mbretërve. Nëse shikoni mbretin Saul, mbreti Saul, e mbani mend po të kthehemi pas, ai nuk ju bind Perëndis, Zoti e kurseu apo jo? Vjen Samueli, rebelimi është si mëkati i shortaris apo jo? E dini çfarë tha Sauli? Ka mëkatuar. Ai tha, ka mëkatuar. Por tani më ndero, të lutem, para pleqve të popullit tim dhe për para Izraelit.
A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Tani, le të kalojmë tek Davidi. Davidi bën kurrëshkelje për të mbuluar kurrëshkeljen e vet, vret burrin e asaj gruaje. Vjen profeti tek ai. Shikoni çfarë i thot Davidi. Ka mëkatuar kundër Zotit. Dhe më pas tek Psalmi 51 ai thot: "Ka mëkatuar kundër teje, vetëm kundër teje, dhe kam bërë atë që është e keqe për sytë të tu, me qëllim që ti të njehësh i drejtë kur flet dhe i ndershëm kur gjykon." Pra Davidi përballet. Ati nuk intereson çfarë thon pleqt e populli. A i bie me fytyrë në tokë dhe qëndron ashtu për 7 ditë, sepse kundër teje dhe vetëm kundër teje ka mëkatuar. Kurse Sauli i thot Samuelit: më ndero mua, ti më vure në turp për para pleqve të vendit, më turpërove para gjithë Izraelit, a i do të rifitoj nderin. Pra fokus i trishtimit të ti është vetë vetja. Pra trishtimi botës thot, qëfar do të më ndodhë mua? A do të më gjykojnë? A do të mbas thirrjen e jetësime? Trishtimi Perëndis thot, të kam thyer zemrën. Ti vdiqe për mua dhe unë të lëndova. A e kuptoni dallimin? Pra Perëndia nisi të më tregonte sërish ecurinë e lutjeve të mia dhe kuptova se në 1984 unë isha lutur: Zot, Zot, më përdor të bëj këtë dhe atë. Isha i trembur se mos mëkati im s'më lejon të kryej shërbimin për të cilin isha thirrur. Ishte trishtimi i botës. Po për shkak se që pas asaj dite u luta vazhdimisht, e mbani mend se sipas i fryma shenjtë më tha: "Nisa të lutesh, a Jezus, dua të të njoh sa më mirë, dua të të dua sa më mirë, dua të të kënaq sa më mirë." Ky u bë fokusi i lutjes time dhe jo më përdor që të fitoj kombet për Zotin. Dhe kështu ku shkova për argjërim në 2 maj zemra ime vuante, sepse kisha lënduar zemrën e Tij. Ky është trishtimi i perëndishëm që solli çlirim, që solli shpëtim, a e kuptoni? E pra, ka një ndryshim. Unë kam parë shumë njerëz që qajnë dhe duket sikur pendohen, por fryma e shenjtë më thotë: "Jo, nuk janë të penduar." Dhe i shoh të bëjnë kurrëshkelje një muaj pas kësaj. Por kam parë edhe njerëz pa pikë emocioni, por që çlirohen plotësisht. Pra të jemi sinqert me ju, tregues i pendesës së vërtet, trishtimit të vërtet të perëndishëm, nuk janë emocionet, nuk janë lotët. Kuptuat? Në fakt, puna është, a ka ndryshim zemre? Apo më ndiqni deri këtu? Në rregull. Pra, le të vazhdojmë tutje. Para 6 majit 1985, po të kishte pornografi diku, më të rishte si magneti metalin. Dua të them, seriozisht, ishte habitshme se si gjeja pornografi aq lehtë. A e kuptoni? Pasi u çlirova, isha në gjendje t'i ktheja shpinën, por më pas, më lejoni të them, kur ecja në rrugë, dhe shikoja një vajzë që nuk ishte veshur shumë, si ta them, që nuk është e veshur me modesti, duhet të shija cepin e trotuarit kur i kaloja pranë. A mund t'ju them se në fakt kjo nuk është më e mira e Perëndis? Zoti do që ta shohë në sy dhe t'i them mirëmëngjes, dhe të mos kem asnjë pikë dëshire për të. Kuptoni? Po çfarë po ndodh më pas? Shikoni Jezusi që bën këtë deklaratë. Ai tha: "Do ta njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë." Ka një kuptim nëpërmjet do t'ju bëj të lirë dhe do të çliroheni. E kuptoni? Shikojeni kështu. Mund ta çliroj këtë ujë, si? Duke e përmbysur dhe zbrazur të gjithë ujin që ka, por më pas është bosh. Ose mund ta bëj këtë gotë të lirë nga uji, si? Duke futur grushtin tim brenda dhe ta zhvendos gjithë ujin. Dhe më pas gota do të jetë mbushur me grushtin tim. E shikoni? Atëherë, çfarë tregon ky grusht? Të vërtetën. Pra tani Zoti filloi të ripërtërinte mendjen time. Apo më ndiqni? A mund t'ju tregoj zbulimin e parë që pata? Që çdo grua është një bijë. Mbase kjo nuk ju tingëllon spektakulare, por ishte një zbulim i vërtet për mua. Çdo grua është vajza e vogël e një babai. Dhe tani nuk e shija më si copë mishi, por e shija si bijën e vogël të dikujt. Dhe zbulesa tjetër që më erdhi, mbase disa muaj më pas, nuk e mbaj mend kohën me saktësi. Ishte që të gjitha gratë janë të krijuara sipas shëmbëtyrës së Perëndis, që janë bija të Perëndis, që kanë kurorën e nderit dhe lavdis. Atëherë mendova: "Wow.
A mund t'ju them me sinqeritet që mu deshën ja 2 vite? Por tani, po të më shfaqet pornografi para syve, mua më neverit. Ajo që nuk mund të bëja, nuk mund të hiqa, tani më është e neveritshme. Dhe ju sugjeroj, nëse Perëndia e bëri këtë për mua, ai mund ta bëjë edhe për ju. Dhe kam dëgjuar njerëz të thonë, po burrat janë burra. Dhe dini çfarë, duhet të kuptoni që kështu janë burrat. Jo, nuk është e vërtetë. Unë isha i skllavëruar nga kjo frymë e mishit dhe tani jam i lirë. Mos më keq kuptoni ama. Jam i rilindur. Fryma ime është e gjallë në Jezusin, por ai frymë më kishte mbyrë mishin. Ishte në mendjen time, ishte në mishin tim. Nuk e di teologjinë më radh dhe nuk është se më intereson shumë. Di vetëm që jam i lirë. Unë u bëra i lirë, apo më ndiqni? Dhe unë zbulova fuqinë e Jezus Krishtit. Dhe dua t'ju them një gjë, dhe do ta shfaqe edhe në ekran që ta lexojmë të gjithë. A është e mundur të besojmë se dhurata falas e Jezusit na çliron nga paga e përjetshme e mëkatit, por nuk është e fuqishme sa duhet që të na çliroj nga skllavëria e mëkatit? Nëse besoni këtë, është e gjitha gënjeshtër. Është një gënjeshtër e madhe. Dua t'ju tregoj një gjë që Pali u a thot Efesianëve. Ai thot, por ati që sipas fuqisë që vepron në ne, mund të bëj jashtëmase më tepër nga sa kërkojmë ose mendojmë. Cila është fuqia që vepron në ne? Quhet hiri i Perëndisë. Perëndia thot, forca ime. Forca ime përsoset në dobësinë tuaj. Hiri im ju mjafton, sepse fuqia ime përsoset në dobësinë tuaj. Ajo fuqi që punon në ne është hiri i Perëndisë. Pra po, na fal. Po, po na shpëton. Po, është një dhuratë falas, por na jep edhe aftësinë të largohemi nga skllavëria e kriptonitit. Apo më ndiqni? Shumë mirë. Dhe për ta mbyllur, pse janë filmat me superheronj, filmat më të ndjekur në ditët e sotme? Mendojeni pak. Ato shiten, Marvel, DC Comics, duhet të them, dhe jo vetëm burrat. Më ndodh të takoj njerëz të avion kur kthehem nga Australia, Zelandë e Re, dhe kisha një grua në sedilën pranë që më tha, unë shoh çdo film me superheronj që mundem. Ajo tha, unë i adhuroj ata. Dhe ajo është mbi 70 vjeç, e kuptoni? Po pse janë kaq të famshëm? Sepse ata identifikojnë një gjë që ne jemi krijuar ta kemi, por në të cilën nuk po ecim. E mbani mend që ju thash se kisha hershme ishin superheronjt e kohës së tyre dhe ne dëshirojmë këtë gjë, por ne nuk po ecim në të. Po të shihni Supermanin, po ta mendoni gjithë Elbi është ky. Ne mburemi me superherojnë tanë që fitojnë ndaj së keqes. Këtë duam. E shohim gjithë filmin për të parë të gjë, apo jo? Perëndia krijoi qenjat njerëzore që të janë Zanafilla 27 thot. Sipas shëmbulltyrës së vet. Sipas shëmbulltyrës së Perëndisë. Mirë, po ka një pjesë të natyrës së tij të cilën ne nuk e përmendim. Dhe do t'ju atregoj nga Eksodi 15:3. Çfarë thuhet aty? Zoti është një luftëtar. E qartë, keni menduar ndonjëherë Zotin si luftëtar? E pra, ai është luftëtar kundër padrejtësisë. Është ajo anë e natyrës së tij të cilën ne nuk e përmendim shumë. Po të shihni Isaia 42 aty thuhet, Zoti do të shkojë përpara si një hero. Ai është superheroi vërtet. Do të nxjisë dëshirën e tij të zjarrë si një luftëtar. Do të lëshojë një klith, po një klith më thersë. Do të triumfojë mbi armiqt e tij. Luftëtarët luftojnë me padrejtësinë apo jo? Por dëgjoni këtu, a keni parë ndonjë luftëtar që është pasiv? Që është i ndrojtur, i turpshëm? Jo, luftëtarët janë të fortë dhe ata kënaqen në thirrjen e tyre. Jezusi tha, mishi im, ushqimi im, është të bëj vullnetin e atij që më dërgoi. Çfarë u dërgua Jezusi të bënte? Nga ai që e dërgoi. Për këtë qëllim biri Perëndisë u shfaq që të shkatërroj veprat e djallit. Ai është një luftëtar. Ne jemi krijuar sipas shëmbulltyrës së tij. A e keni menduar ndonjëherë se pse Jezusi i tha të shtatë kishave? Kujt fiton? Ati që fiton. Ja thot këtë se cilës prej atyre kishave. E dini se si njerëzit e kanë minimizuar këtë? Ata thonë, e po, a i është fituesi, dhe ne jemi në Krishtin, nda i rjedhimisht bëhemi edhe fitimtar. Jo, ka edhe më tepër se kaqë. Jezusi po u thot këtyre kishave, nëse ishin tashmë fitues, përse i thot kujt fiton? Nëse lidhe me faktin që ishi në Krishtin, po është një realitet frymëror, unë jam në Krishtin, ju jeni në Krishtin, po ju jeni në Krishtin. Prandaj ne kemi identitetin e një luftëtari të vërtet, sepse ai është luftëtar, por ka edhe një zbatim në jetë të kësaj, e qartë? Pra, si mund të jemi fitues nëse nuk kemi se çfarë të mundim, apo jo? Ekziston një Lex Luthor i vërtet. Një Lex Luthor i vërtet.
Ai quhet Satan dhe ka kohortën e tij. Po e dini çfarë? Ashtu si Lex Luthor nuk kishte fuqi mbi Supermanin, e vetmja gjë që mund të bënte ishte të afronte Supermanin me kryptonitin. Ashtu dhe Lex Luthor i universit është çarmatosur. Ai është plotësisht i çarmatosur. Jezusi ja ka hequr armët e tij. E vetmja mënyrë se si mund të jetë më i fortë se ne, është duke na vënë në kontakt me kryptonitin frymëror. Unë shpresoj që pasi bëm këto 8 mësime, lexuam librin dhe dua që ta theksoj sërish se është shumë e rëndësishme që ta lexoni librin. Pasi shumë gjëra nuk janë përmendur. Është shumë e rëndësishme që ta lexoni atë, që të merrni për vete njohurinë e Perëndisë, që të mbani qëndrim të fortë kundër këtij Lex Lutheri apo korave të tij kundër jush, që t'ju bëj të nënshtroheni kryptonitit. Sepse më lejoni të them, ai bën këtë gjë, ju tregon përfitimin e menjëhershëm, por jo pasojat afatgjata. Dhe mos e besoni më këtë gjë. Unë besoj se si rezultati këtyre mësimeve dhe leximit të librit, ju do të mund të mbani qëndrim më të fortë dhe të dalloni kryptonitin dhe të luftoni kundër tij. Ishte kënaqësi të isha këtu me ty Justin, me ty Medi dhe me ty Arden dhe me ty Brooke. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që fola me ju. Dhe tani le të lutemi. Me besim se Perëndia do të na çlirojë. Atë në emër të Jezusit lutem për çdo burrë dhe çdo grua që na ndjek. Zot, në frym nuk ekziston koha dhe as hapësira. Tani prania jote është në atë dhomë me ta. Dhe unë të falenderoj shumë atë që fjala jote thotë se ti punon në ne për të kryer vullnetin dhe dëshirën tënde. Unë i drejtojmë forcave të errësirës që kanë mashtruar, i drejtojmë kryptonitit që ua ka marrë fuqinë motrave apo vëllezërve të mi. Unë e thyej fuqinë e tij në jetën tuaj tani. Dhe unë lutem për ato forcë në jetën tuaj, që të largoheni nga ajo që ju ka penguar. Unë i lidh në emër të Zotit Jezus Krisht fjalët që janë thënë, që ju kanë mbajtur në skllavëri. Unë çliroj në jetën tuaj tani vajosjen dhe fuqinë e Perëndisë që të mund të mbani qëndrim dhe të largoni këtë mëkat i cili na rrethon kaq lehtë. Unë lutem në emër të Jezusit që të largoni nga këto pesha dhe këto bara që na rrethojnë dhe të ecni në fuqinë, në praninë e fuqishme. Të fuqishme të Perëndisë së gjallë, që të jeni superheronjt e vërtet të këtij brezi. Ju bekoj në emër të Jezusit. Atë lutem për mbrojtjen tënde. Në emër të Jezusit. Amen. Amen.